Olaf, Olaf, Big Brother edhe sonte. Premton një sër rahir zemre që të përzojnë nga shumë situatat të cilat në shtëpinë Big Brother nuk kanë munguar gjatë kësaj dite, ju e keni parë. Të gjithë banorët kanë qenë jashtëzakonisht aktiv, duke u shfaqur më shumë se kur ndonjëherë, sepse jemi pothuajse në mes të një udhëtimi i cili do të përfundojë me një fitues i një çmimi të madh, po dhe shumë fitues të tjerë, sepse absolutisht të gjithë ata që kanë hyrë brenda janë bërë pjesë e këtij formati në mënyrat e tyre, janë fitues në këtë rrugtim, sepse kanë fituar zemrat e publikut, kanë fituar vëmendje maksimale dhe kanë fituar edhe një sër projekte të reja, dyer që janë hapur për ta, dhe jo vetëm për ta, edhe për ata që janë eliminuar. Kledi, Paloma, Arditi janë disa për tyre që janë sonte me ne, mirëseerdhëm. Ndërsa, e dashur ajon Balina Budinaku sonte është vetëm pasi Arber Hajdari, opinionisti ynë, fatkeqësisht ka humbur një njerëz të tij të dashur të familjes, gjyshin e tij. Ju urojmë natyrisht ngushëllime më sinqerta nga i gjithë stafi Arbrit, ngushëllimet le të jenë sot sepse ka qenë një ditë e trisht edhe për të gjithë ata të cilët kanë humbur familjarët e tyre në aksidentin tragjik në Bullgari, shumë shqiptarë dhe shumë fëmijë atje, dhe në mënyrë të veçantë pastaj për familjen e një tjetër personazhi shumë të njohur, shumë të dashur, Mikel Mikeshe, Top Channel, Mikeshe, imja personale që gjithashtu na ka lënë sot, që është Ueda Elsa Jet, ngushëllime familjes. Do doja të nisim me njëherë me një gjë shumë të rëndësishme në program, me mbylljen e televotimit. Mbyllim televotimin që kemi hapur të premten, në lidhje me tre vajzat kë doni të shpëtoni mes Benjadës, mes Beatrixës dhe Angel. Kjo ka qenë pyetja. Natyrisht kanë qenë shumë të ata cilët kanë votuar nga Shqipëria dhe nga Kosova. Do të zbulojmë së bashku se cilat do të jenë dy të shpëtuara dhe kujt do t'i rrezikohet seriozisht qëndrimi në shtëpi në ditët në vijim. Sonte Big Brother, ndryshe nga çdo natë tjetër, ka vendosur që nominimet t'i bëjë në mënyrë krejt të veçantë. Për herë të parë në historinë e këtij formati televiziv, vëlla i madh në lidhje me nominimet dëshiron të përfshi publikun. Publikun nga shtëpia, që është kaq aktiv, që është kaq prezent, që është kaq i përfshirë, do të ketë mundësi që sonte të zgjedh vetë publiku se kë do të dërgoj në nominim së bashku me personin që është rrezikuar nga televotimi nga e premtja deri sonte. Mirë, do shkojmë në shtëpi për të përshëndetur banorët, ata ju kujtoj që gjithashtu nuk e din që televotimi që kemi hapur për këto ditë, pra nga e premtja, është se kë doni të largoni. Ata mendojnë që televotimi do të dërgoj në shtëpi njërën nga vajzat sonte. Big Brother ka vendosur që atyre mos t'ju tregoj, kështu që vajzat kanë qëndruar në ankth dhe vazhdojnë të jenë kështu. E ndoshta vllai i madh do dëshiron të t'ilinda në ankth deri në momentin e fundit. Të zbulojmë së bashku se çfarë ka menduar Big Brother sonte. Për to ju lutem mundsoni lidhjen. Djalë nga Maqedonia iku, s'mund të më dëgjoj. Mirë, më thotë apo ti? Mirë, më thotë. Mirë, mirë mbrëmje të gjithëve. Mirë mbrëmje, Mr. Jane. Mirë mbrëmje. Sa shumë jeni, sa shumë jeni, sa jeni tani? 14. 15. A keni qenë ndonjëherë më shumë se 15? Jo. Tu brenda apo diku jashtë? Jo. Kemi qenë 16. Keni qenë duhet edhe një herë 16. Gjithsesi është bukur ta shikosh plotë për plotë me banor shtëpinë Big Brother VIP, aq më tepër këtë ditë që realisht na është dukur sikur keni qenë jo 15, po 45. Tonet kanë qenë vërtet të larta her pas here në shtëpi, aj sa. Si kanë qenë këto ditë për dy, të themi, banorët e rinj, edhe pse ata është dukur sikur këto ditë kanë qenë kaq aktiv sa që kur kanë, duket sikur kanë qenë gjithmonë aty me pak fjalë, domethënë, këtë dua të them. Antonella, Meridian. Mirë mbrëmje. Ja themi direkt që jemi të infiltruar apo jo? A bëra se banorët nuk e dinë që ne jemi të infiltruar dhe sonte do të dalim nga shtëpia, domethënë. Besoj që do ishte një lehtësim i madh për shumë prej tyre, por jo, fatkeqësisht jo, nuk janë të infiltruar, janë banor me 100% efekt. Kështu që
Se kush ali ka menduar se jeni të infiltruar? Po, unë, e kom thonë. Pyetjet e shpesha këto kanë qenë, jeni të infiltruar, jeni të infiltruar. Fifi, a do kishe dashur? Jo, okay. Gjithë kush. Unë e kom thonë në kuadër çakos, sepse nga që hynën kështot me vrull. Me vrull edhe ja u bësh akoma skuaj. Ej, u bëj, ju kanë. Ej, po s'kan shumë e malle. S'kan shumë kohë ata. Ju keni patur 50 ditë kohë për të shfaqur publikut ata. Ka bam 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 bam. Për ata çdo minutë është e vlefshme. Meridian, si kanë qenë këto ditë për ty brenda shtëpisë? Pikë parë do të pyes, e gjeta siç e prisje, çfarë pe ndryshe? Ata, mund duket sikur s'kam dalë akoma, vazhdoj 2015 jetën. Gjo, është seriozisht është emocion, është njëti emocion, domethënë, nuk mendoj se do kisha të njëjtat emocione që kam përjetuar para 6 vitesh. Edhe është kënaqësi, më vërtet na kanë pritur shumë mirë, themi të vërtetën, por që është fillimi, kështu që besoj mas 2 ditësh do shikohet. Do fillon ato shkëndija tamam. Aha. Ja, na hodhi kurs. Antonela, ty si të kanë pritur? Me kam të majt. Jo, bësha kam, kanë pritë shumë mirë, përveç disa debateve, apo disa paragjykimeve që nuk jam mjaftueshëm VIP që t'jem midis tyre, por i kalojmë ato, ato i kemi shumë thjesht. Nuk jem mjaftueshëm VIP për që midis tyre? Po. Okej. Mirë, do flasim për këtë, por përpara se sa të flasim për këtë dhe për mënyrën se si janë pritur Meridiani dhe Antonela në shtëpinë Big Brother, kryesisht Antonela, e cila ka qenë edhe në qendër të disa diskutimeve, do doja t'i thoja faleminderit për emocionet që më në fund në ditën e 50 në shtëpinë Big Brother kemi puthjen e parë. Sara, PM. Si jam këtu? PM, ti e aty? Albana, këtu jemi, thjesht nuk e prisja që dhe më thënë të hapnim të tem... Nuk e prisja të hapnim... Nuk e prisja të hapnim të tem që në fillim, e prisja që të hapnim nga bloku 3-4, së po thua. Albana, shikome ndryshim sonde? Ndryshim? Ku, të Sara? Jo, vesh mish, të pije. Po, more, e shikoj, është veshur shumë bukur. Dhe realisht edhe Arbrin, kur e pashat natë në takim me Angel, i veshur a i që bukur. Quna, ju pas kemi humë kotë në për ato hudi, në për ato bluza me kapuqa. Më shak të brojë, Marmara, të alëm për asë të speciale. Të kjo për jesë, anë të usë. Direkt e fejesa shkuat? Arban, ama se qëfar do lëgjë që thuet të në shpi bëhet lajmë, jo. Jo, një puthje me thënë drejten bëhet lajmë, se nuk është se pondohet qdo dit në shpinë e Big Brother. Arban, unë i ka frit, kam njëta shumë. Puthja ishte gjë shumë e bukur, kështu që... Shumë e bukur, Sara. Shumë e bukur. Po mirë tani, mos nga bëj, nuk ka qenë vetëm një puthje, kanë qenë një... Tre! Ato kanë qenë prova, Arbana, kështu? Kanë qenë prova! Ato kanë qenë prova, nuk e ushtruse! Ajo e para në shkutori, ajo në ka kërë tiksin e ta. Neska ndosh, në siguru që s'ka marrë në telefon. Do me thënë, provat i keni bërë, tani jemi gati për ta para të puthjen e vërtet, e? Ja, malë, bona, t'ju t'na mo. Albana, këtu live apo këtu në ekran? Live je. Live moj. Jo, s'kena konjer, Albana. S'ke ko? S'kemi konjer, jo. Hajde, puto nëse nuk jo sha. Jo. Nuk jo sha. Në vje të tërë. Kame në zorka, kame në zorka. Jo, unë e bërë atën e parë, po dhe që ti. Jam e fort, Arbana. Je shumë e fort, Sara. Dhe bravo të qofë për guximin edhe për vajzën që je, që i thua gjërat ashtu si që vjen. PM, me ty do flasë më vonë, PM. Kur dush? Muskarë në një nga jash, PM. Mirë, do shohim tani se si ma keni pritur Antonelën brenda shtëpisë Big Brother dhe pastaj e komentojmë së bashku edhe atë për cilën ajo na e tha që në fillim.
le themi një mini sul në lidhje me karrierën e saj dhe meritokracinë, nëse ajo e meriton që të jetë me VIP-a të tjerë brenda shtëpisë Big Brother apo jo, e shohim bashkë. Antonella, kalëm ndjesi shumë të mirë. Lesoj me një pak më shumë. Si vajzë, si figurë, si intelekt. Meridianin me shije, ka atë pjesën si elitar, kështu që them që do më haj mua beti me të, por e ndjej që edhe do kemi për plasjet. Apo në është gota të pishim, pishim. Sigurisht si gjithë banorët që hyjnë këtu japin diçka më shumë. Nuk më pritet mirë, shoku. Kur erdhon këtu më panen pa keq. Them sa më gota ti kemi të gjithë vetë. Okej, pra po më pëlqen kjo që ka kamushka shumë. Ky ma grehi kështu, se jo dhe në Kosovë nuk pini kaq shumë. Antonila pak strategji, apo din me postë dhe botë mirë kop njerëzve. Ama veç mos e merr që jena tu dosh me të porula diçka. Po nuk lin askush në këtë botë që mund porulet. Shoh një vajzë që ka një debat till me dy meshkuj. Një gentleman e tregon veten këto raste. Kemë vesh nesër të harxhohet fletoria që ke marrë me vete, më shkruaj çam janë nisme këtu apo. U të harxhohet tani nesër fletoria. Kush e mjaft mua e din se jam kështu spontane. Mendoj edhe për Antonelën, që do krijoj debate, do krijoj situata në shtëpi. Kur e keni ditën? Me 13 qershor. Mund në 19, domethënë shikë këto produkta që janë ndër 20. Me data me mosh. Po me datë. Po nuk e di ja me vrimë shumë rrezikum me vënë është plus. Jam. Për ju dy ju fus në rastëtull, kështu që s'ka. Antonila, zisha mos, që ka për thëtas, që ka për dënas. Zisha që është ajgore, që ka për një mese, u ka për një vartime që ke pa kuptim. O se alca roba më më plak. Në zgjun të redje, do marë cigaren, do e pi modrin me stavolines. Qarë sy e kam e kënun dhëm gjumi, brend veshit. Unë kam shumë problem, moment që më deli gjumi, kam vërtje për të nëzëm. Dhe që ta shofëm, në qofë se do ndodhin e tjera, dhe në keq për do e pëse në gjithë. Ku keni kraftet, keni bërë shumë shora. Kush ka bërë gjumi? Që e dinte ku po vinde, se s'po vinde, a nuk shtre. Antonella po më duket nice. Meridiani ka super vetbesim, është shumë i zgjuar se njëri. Që ti pushon? E ti si e donë, femne. Vëshira e me është me kombi onde. A jetë më gjujtë? Po. Me kombi pak e gjotë, e kryesh është me kombi gaveri u Shqipërisht për mu është. Antonilën, e ti që është një vajzë e shkatët, e ti që ti të luaj mirë. Nuk rritë e pasyra këshu, të bolë gjasme. E ti erdhe, po të busani me dzidze, ku të shkosh? Dë martosh? Ti ke bjondja dje, do me të rgu neve, kush është me bukër e shpis. Nuk është i gjatësia të bolë nga bukër, të dish. Benjada është inteligente, edhe është din mirë me lutë lojnë, edhe është person që i duhen shpis. Qfar më ndoni për të dy banorë, si ju duke? Antonella në po kresi, në po pa, sa pa crella në duke të marë. Meridiani është një person që ka qenë në Big Brother në 100 dit. Ndryshe nga të gjithë ne, si Meridiani, si Antonella, nuk është që janë vërtë famshëm nga profesioni apo nga puna tyre. Respekt për famën që i kisë, po atë famë i kibu me takim 4 minutës, apo buta. E, di shka që ti se banë? Kusë se banë? Ti as ma ullë vlerën mu, as ti as kush këtu. Që këllu e sa që i ka bo, i ka bo për një shohet. Dëse i monë, halal i kuf. Unë jam bë e famshme nga një reality show, dhe ata janë në një reality show. Nuk flasë do të në bazë asë followers asë programit që ka qënë. Dua ta njohë si njëri. Qa në tha Meridiani? Ka nga një mision për buthën e që mos të nga interesu? Ti nuk nga kjo. Ka interesu 300.000 tjera. Nuk e di se qa bërë. Zemra, se nuk e di ti nuk është problemi. E ka jo me mund që kur kam kënë të parinë e ka, po s'dosh me kënë ajo në mentimin aty. Nuk flasë do të në bazë asë followers asë programit që ka qënë. Zmund të krasosh followers atë me njëri unë që ja. Që sot janë bërë shumë njerëz që kanë shumë followers, atë në fakt nuk bëjnë ndonjë gjë të madhe në jetën e vet. Se emisioni, një nuk e kam ndjekur dhe dy s'ka qenë preferenca e mia si format. Jo, ti ke ndjekur shumë mirë se ke pa pas më prezantu dikur që të ka ngel fiksim. Po unë do të njoh të brenda kush janë. Se për jashtë kush që kam ne vlerësim për ata. Se njerëz me followers sa ka pafundi është. Një për arsyeve pse i ka fut Big Brother është për followers. Çika është stiliste, çika është prezantuese në një televizion, që është pikrisht këtë televizion. Me Angel e ka një super energji negative, e ka edhe këtë salon topi. Ajo ka ime një strategji të përpunume me një qëllim të pastër. Është arrogante, ajo ka mlef. Edhe nëse mundohet mu bë si e mirë, nuk i shkon, nuk di si ta thon. Acid, acid. Ky klip ishte për mënyrën se si ju keni reaguar kur ka hyrë Antonella. Po këto opinionet për mua, s'ishte nevoja ti dëgjonim. Jo, fillu me me opinionet që kishe ti për mua, në fakt. Atje përgjigjet. Angel. Urdhëro, Arbana.
Të ka bezdisur hyrja Antonelës? Jo, mua s'më ka bezdisur as pak hyrja Antonelës. Unë isha ndër ato njerëz që kam folur me Antonelën, kemi ndetur te krevati ditën e parë të Antonelës, kemi biseduar dhe pavarësisht çfarë do lloj mendimi apo opinioni që mund të kem pat për Antonelën, unë preferova dhe zgjodha që ta njeha këtu brenda dhe të shija çfarë njeriu ishte, çfarë vajze ishte, sepse unë dish do të thotë të mendojnë ndryshe për ty dhe të të paragjykojnë. Kështu që mendova të jepja një mundësi dhe përsa i përket pjesës sa VIP është, askush nuk ka thënë që nuk je VIP për të qenë këtu. Diskutimi ka qenë për followers Instagrami, pra ai e vërtet i rëndësishëm nëse ke shumë followers apo jo, sepse ka njerëz që kanë shumë pak followers, por kanë një kontribut shumë të madh në art, në politikë, në jetën sociale dhe kjo nuk i bën ata më pak të rëndësishëm. Pra nuk besoj që followersat e Instagramit janë një njësi matse se sa i rëndësishëm është një person. Se kush ka thënë që janë njësi matse? Meridiani po e thoshte atë ditë që kjo vajza është shumë e rëndësishme sepse ka kaq shumë followersa. Dhe unë ngrita i thash, për mua nuk përbën interes, nuk është që më intereson se sa followers ka dhe asë se çfarë ka bërë, dua ta njoh si njëri këtu brenda, dua t'i njoh njerëzit si njëri. Kaq. Ky ishte diskutimi. Pastaj më vonë nuk kapon jo kush je ti, jo kush jam unë, jo çka ke bërë ti, çka kam bërë dhe më vonë nuk është që më interesonte ta zgjasja bisedën sepse e kisha vetëm me pjesën e followersave që nuk është që më intereson. Okej, Antonela. Nuk besoj se kishte për Instagramin, sepse Benjada ka bërë një pyetje si u duken banorët e rinj dhe aty ka filluar gjithë diskutimi, që Meridiani pastaj ka thënë që ajo është më rëndësishme se po mos të ishte nuk do e ndiqnin as shumë njerëz. Dhe ka bërë diçka në jetë se po mos të ishte prapë nuk do e ndiqnin njerëzit. Aty ka filluar pjesa e followersave ka arrit tek komenti që ti ke bërë daksi që po bëhesh i famshëm tani, po t'jap fam tani se po të flas. Ishte masasaj që më tha ai. Tu pastaj rrjedhoi dhe pjesa e followersave. Ishte masasaj që më tha ai kjo me lapse me letër. I thash nëse ti thua kështu i bën çfarë kështu e kupton. Po ja përgjigje pse un kam bërë komentin e followersave sepse nisi nga kjo që nëse un po të flas ty po t'jap fam. Ndoshta dikujt i intereson, dikujt si intereson ajo lloj fame dhe followersat e Instagramit nuk përbëjnë fare ndonjë diferencë këtu brenda mes nesh. Arbana. Po Meridian. Me tash e dëgjova që paska thënë edhe për mua ka një nga një reality show. Në fakt po është e vërtet, kam marrë nga një reality show të cilin sot Angie po shijon. Është një eksperiencë që unë kam shjuar para 6 vitesh. Problemi është që neve shumë na, do të thonë, pak njohim vetë, por shumë na njohin. Kjo që është i thjeshtë për të kuptuar ca gjëra. Okej. Ai komenti Arbana ishte për faktin që nëse shumica prej nesh këtu kanë arritur të jenë të njohur për shkak të profesionit apo të punës apo të pasionit të tyre, Meridiani dhe Antonela janë bërë të njohur nga një reality show. Ky ishte Chamber? Janë bërë të njohur. Të njohur, pra janë të njohur, domethënë. Janë, po pra jeni të njohur, por njerëzit më të njohur sot në botë, nëse dini, është personi që bën që nuk bën asgjë. O, Meridian, që se ti pretendon t'jeshe njërë pa bërra zjo, është jetë mua betë. Po them, që jemi njërë dhe pa hapur gojë. Ore, pa tjetër, po të them, që famën e ke marrë nga një reality show. Dhe këtu, unë nuk mund të të barazoj njësoj me Kuti Gjon Semin, që është këngëtare, që e ka marrë se është këngëtare. Apo me Monikën që respekton shumë. Po, kjo. Si që dje filmat edhe si që drejtove më rrë. Arbana, mundëm? Po. Jam përgjigjur edhe në dhomë të rrëfimit, që disa persona si për nesh në kanë përzgjell, mund t'jen të zgjuar Budalen apo si dushti Angel t'i quash, ata që kanë përzgjell ty, Moniken apo Semin, kanë përzgjell edhe mund. Në asë që moment nuk shashtë... Që nuk janë skushin para që kosh hyrën time në shtepin e Big Brother VIP, okej? Në asë që moment nuk shashtë që produksioni ka për gabim që ka zgjedhur Antonelën. Që që mos e devijo as pak atë që ka unë thash, kupton? Ja pra po të kemi përgjigje sepse të kemi përmendje. Në moment nuk ke përmendje para. Meridian. Kam thënë thjesht një opinion time, jo një dyshim. Po le ta diskutojmë pak se sa të rëndësishëm janë realisht në një format televiziv si Big Brother VIP. Njerëzit që kanë shumë ndjekës, pra le të themi influencers, ata që janë me ndikim, se njerëzit që kanë shumë ndjekës janë edhe ata që kanë më shumë ndikim në publik. Sa janë të pa barabarta ekuilibrat brenda shtëpisë së Big Brother, mes atyre që kanë talent po pak ndjekës, kanë karrierë të mirë por pak ndjekës, dhe atyre që le të themi kanë shumë ndjekës dhe janë bërë të njohur pikërisht nga formatet televizive. Nuk është që kemi diskutuar asnjëherë Arbana se kush është më i fortë këtu me ndjekës. E vetmja pyetje që mund t'i kemi bërë njëri tjetrit është sa followers mund të kemi shkuar, po këtë e kemi bërë të gjithë si pyetje, dhe ata që kanë shumë dhe ata që kanë pak. Do thotë ta diskutojmë, dhe në fakt rasti konkret është që unë jam futur brenda me 15,000 ndjekës dhe mendoj që kam bërë sa gjëra në jetë, ndërsa
Antonella për 8 muaj ka arritur të ketë 300.000 ndjekës. Dhe realisht, kjo mund t'i japi një lloj favori Antonellës, duke qenë se ka shumë më shumë ndjekës dhe shumë më shumë mbështetës jashtë. Kjo nuk është asgjë negative përkundrazi për ndjekat Instagram. Bravo i qoftë. Jam dhe unë që unë mendoj që jam i vetmi person këtu që le të themi famën time, por nuk dua ta quaj famë. E kam arritur nëpërmjet Instagramit. Unë nuk jam një person televiziv. Unë jam thjesht blogere, influencer. E di, po ty, Sara, nuk të pritën si Antonellën, kur ty hyre në shtëpi. Arbana, mund të flasë diska? Po. Se po më dohet që u këthy tema kundër, s'po dhja e na hi, na, a kanë hi këta. A po pëtën? Se mas pari, mbrojt, e poshë që sistemi mbrojtja më mirë se sulmi e ka përdojrë Antonella, se nuk kemi na ata që e kemi nënshmu famën Antonellës, po ishte pikërisht Antonella që në ditën e parë, u startoj me muhabetin, rrini ofrë meje se tash media shkrujnë, vesë pëse jeni tunajt nga të meje në media shkrujnë. Vesë ta kryjë shkrujnë. Shumë nga kjo dhe në pëmduke se ndoshtë jo, se e kena diskutu. Po ti nuk mundesh me thonë, nëse ti vetë ke thonë që atë laf, ti ke startu me atë laf, po thu tjertë për dëshojnë famën të temë, kështu që nuk është e vërtet, asë një pikë. Do më thanë që është e vërtet atëherë. Nuk është punë prekse më jo, është një prekse. Jo, ti ke prekse më bitë. Ajo më thanë mua, a mund të apërfundoj, Arbana? Ti ke armë me lapse me letër. E kupton? Nuk ka lidhje atë që ishte një lloj batute. Edhe si sa thash edhe për mënyrën e mikpritjes që mbane, sepse një mashkull nuk është normal me mprit ashtu, okay? Dhe ta përsëris prap. Nëse e dëmë për seriosisht, ta them tani për seriosisht. Nuk është normale. Unë jetë të time, nuk ka trajtu një mashkull ashtu, okej? Me mama që bëri, se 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 ka nevoj për avokat, dak, si jam jo, me të që jemi gjithë, dhe kemi parë, s'ka lidhë, ka nevoj për avokat. Pikrështë edhe kjo është një... Dhe se ka me mama në restën të japë, edhe tani, okej? Pikrështë është kjo arsua, pëse ne e kena shëndru në një shako, se kjo që a thëtë... Unë e tafin e kanë një ndryshe. Qa ka thonat në atë dhe thëtë se do shtë absurde. Tani e kanë një ndryshe, po të si pa pritë. Absurditet i bashkanëgjitët edhe i Liris që nuk besoj, plot me shumë fuqi, nuk besoj që i Liri është në pozitë mi të regu një moshtit të mrena se qka është një gentleman që kështë diskutu atë. Ashtë në pozitë se i Liri ka qenë i pari që nga pritë tjera. Ska lidhja, ti s'ke po, kërë që përës ka bërë. Thjesht atë që pash. Unë është mendim një. Unë pash dy meshkuj që mirë presin. Unë pash dy meshkuj që mirë presin. Atë nërë një të shpikuar. Unë venin duj dhe do e kisha mbyll më abeti shumë shpejt. Ma degradu fare. Ma degradu fare. Dhe unë po them që nga ana e mikpritjes ju nuk e tregut vetëm... Po e tregu me lëshë të s'ke qimë prej fillimi, të e lirë. Nga ana e të folur, nga ana e të folur. Po e lirë dhe të po qëqim. Se degradoj mua beti në shkalla shumë të larta. Degradoj që njëru ka për vetë. A për dhe respekti maksimalja ku njëmë. Unë nuk do kisha ragu këshu me një valë si ka ju shpi. A ma dhune se kësha një njërë nuk kësha kopë, pa posë të u të zhova. Që është shumë e natyrshme. Mendimi im është ky. Pikrisht, pra. Nuk do kisha rakë në shumë. Ju më në përë, njërë e ardhë. Do e kisha më më apërë. Ti fillon me duke u prekë, Antonel. A i tha nëse, kese në shkë përën dhjesë, po nuk përën dhjesë, po nuk përën dhjesë, po nuk përën dhjesë. Okej, se nuk po kuptohemi. Nuk po kuptohemi se po flasim të gjithë për një herësh. Dua pak edhe mendimin e Monikës. O, Arbana, unë nuk kam që sishe aty në atë moment. Jo, po që me ndonë për këtë që po flasim? Por, sigurisht, unë jam person që kam shumë pak frenca, por kjo nuk më shqetson, sepse unë kam një pun që spektatori im më vjen, më shikon në teatr, e kam gjatë teatrin të mbushur, gati 500 vënde, kështu që unë them që spektatori që mua më ndjek dhe që më do më vjen dhe më gjen në teatr. Përsa i përket rrjeteve sociale, nuk jam marrë në njerë seriozisht. E kuptoj, po mendon që meriton një njeri që është bëri famshëm nga një program televiziv, nga një reality show, të ketë hapësirën brënda Big Brother VIP? Po, pa tjetër, sepse më falë se po më pyet mua. Me sa di, ka qënë gati për një vit në televizor dhe derisa ajo ka arritur deri aty ku është falë mendimit të saj, është falë debatit të saj, të kulturës të saj dhe ka ditu shumë mirë se si të debatoj dhe t'ju dali shumë mirë bisedave dhe sot kjo Antonella është këtu ku është. Pa tjetër që nga një reality show të gjithë kanë bonuset e tyre, nuk mund t'a mohoj do t'as një njëri këtë. Okej, duhet të dëgjoj edhe Balinën se që mendim ka. E para mua nuk më duket se debati që ka lindur si pasoj pikpyetjeve që njëri dhe tjetër ka për profesionin e njëri dhe tjetër apo zgjedhjeve që kanë bërë. Megjithëse unë mendoj se është momenti për të thënë që
hey, nuk mund të paraqyjmë as njëri për atë që zgjedh të bëjë në jetën e tij personale apo profesionale. Dhe asta ta gjykojnë për mënyrën se si ka vendosur të bëhet i njohur apo jo i njohur. Nga ana tjetër, për sa i përket pjesëmarrjes, për sa i përket konfliktit të krijuar, debatit, sikurse thash, nuk mendoj se ka lindur, është thjesht kjo, domethënë, nuk mendoj se është diskutuar kjo, por mendoj se është e vërtetë që qoftë Antonela, qoftë Meridiani, ndryshe nga lojtarët e tjerë, në një farë mënyrë kanë hyrë më të përgatitur. Ata kanë parë lojën prej, kanë patur kota ta shikojnë lojën, ta studiojnë lojën, të shikojnë strategjitë aty dhe kanë qenë goxha ngacmuar. Sipas kaluar 24 orë të para kanë ngacmuar. Kjo sigurisht ka provokuar reagime të ndryshme. Një nga reagimet ka qenë pikërisht ky. Me sa duket, unë këtë gjë nuk e dija, e shikoj e pash këtu në klip, Angel dhe Antonela edhe kanë konkuruar, mos gaboj, për një prezantimin e një misioni. Nuk e di, aty dëgjova që keni konkuruar për të njëjtin vend pune, për të njëjtën pozicion. Nuk e di nëse kjo mund të ketë qenë një mund ta kenë gjetur dhe më shumë. Sepse kur Antonela ka bërë atë emision, unë përveç se isha shkëputur nga ekrani dhe unë nisesha për në Afrikë, do me thënë dhe kur kam qenë eftuar në emision, kam qenë 2 ditë pare se ti ka në Afrikë, unë kam qenë në një televizion tjetër, në një emision tjetër sportiv, kështu që nuk besoj se ka vënd për diskutim kjo. Po atëherë, Antonela, pse e këtë gjë? Sepse më është thënë kështu në Top Channel. Po është një mashtrim. Sepse ti erdhe gjithë arrogancë, ishe eftuar, ishe natën e dytë e spektaklit, edhe dhe një përgjigje ashtu ku e pa arrogancën tim ballë Manushit dhe meje. Po ti nuk e di si e ka marrëdhënien me Manushin. Ai duat na prezantonte dhe ti dhe një përgjigje me arrogancë. Unë i thash kush është kjo goca, sepse po pikërisht, në momentin që drejtuesi e emisionit duhet të dish kush janë të ftuarit, kështu që besoj do të ishim informuar më përpara kush po vinte në emision, që mos bëj pyetjen kush është kjo goca. Nuk duket aq e rëndësishme sa që ty janë Google. Okej, më çes të duket aq e rëndësishme, mos e kishe bërë pyetjen që mos prisja reagimin që u kam bërë. Po na prezantonte zoti Manushi. Arbana në momentin që dikush drejtohet që kush është se nuk e njoh çka ka bën jetë, normale që unë nuk do i hidhem qafë ti prezentohem, kështu që... Okej. Okay. Ja është rësi ti pikë... Po për para si po lajmë? Urdhra? Ti e morë për gjigjen tani që s'm ke interesu. Për para pse ke folë ti atëherë, thash? Sepse ju zura jashtë. Unë kam folë për para. Po, unë jam pyetur. Unë nuk e kam hapur atë bisedë dhe unë jam pyetur. Qa me ndimi keni? Bisedën e ka hapë Benjana. Dhe mbasi ka ndodhë, mbasi unë kam marrë vesh që ti i kishe thënë arbrit, po t'jap famë, kam thënë që nuk ka lidhje fare kjo gjë këtu fama me followersa dhe kujt po jep fam kush, sepse gjithë se cili ka rëndësinë e vetë. Okej, okay. Do këtejmë të kju pas pak, mbyllim lidhjen me shtëpinë, si që shikoni, hyrja e Antonelis dhe Meridianit i ka trazuar ujrat dhe ka prishur ca ekuilibra në shtëpi, kam është ditur ca nga banorët, por Meridiani dhe Antonela nuk kanë qenë kaq të pafajshëm gjatë këtyre ditëve të para të qëndrimit të tyre në shtëpi. Ata kanë gabuar dhe kanë thyer madje një rregull kryesor të vllajit të madh që është dërgimi i sinjaleve apo komentimi, interpretimi i fuqisë që ka secili personazh ose impaktit që ka secili personazh në publik. Gjë për cilën vllai i madh ka vendosur që sonte ti dënoj dhe dënimin do t'ju jap pas pak. Dua të pyes pak Arditin, Palomën edhe Kledin për këtë hyrje të reja si ju duket. Në fakt, sa i përket Antonelës, e shoh si gocë të shkathët, por mendoj se nuk po luan zgjuar, sepse po i hap letrat që në fillim. Sa i përket pjesës së debateve, mendoj që është Antonela që vuan nga kompleksi i inferioritetit në rastin konkret, sepse e ndjen veten më pak VIP dhe të jemi realistë. Duhet bëjmë një diferencë midis figurave publike ose personazheve të njohur dhe VIP-ave, që janë artistët. Unë mendoj që Antonela ka gabuar një gjë në thelb, që nuk ka shkuar në Big Brother VIP për të rritur ndjekësat. Është një arsye, por nuk është kjo arsyeja kryesore. Mendoj që aty kemi të bëjmë me artista, aty kemi të bëjmë me njerëz që kanë një profesion dhe kanë dhënë shumë dhe kanë kontribuar për publikun shqiptar, për artin në Shqipëri. Sa një gjë në fakt më ka dhëmbur deri diku, kam parë një përplasje midis Antonelës dhe Benjadës që nuk u dha, që Antonela ka komentuar Benjadën, pse je ti këtu, çfarë famë ke ti apo sepse del në rrugë nudo për 100.000 euro. Mua kjo më duket absolutisht e gabuar dhe nuk e kuptoj sensin, sepse është Antonela që sot gjendet në një format televiziv sepse ka dalur të kërkoj burr. Ka dalur të kërkoj një të dashur për t'u lidhur në një emision si Përputhen. Kështu që sa i përket kësaj, është një vajzë që e ka përjetuar vetë, si mund të flasësh për Benjadën. Benjada është modele, ka pozuar për Diorin, ka pozuar për filma shumë famshme, ka luajtur filma. Pyetja ime është çfarë ka bërë Antonela?
Sa i përket zgjedhjes së produksionit, ja le të shitën produksionit, janë njerëz më të zgjuar se unë dhe Antonela që kanë vendosur që ajo të jetë aty dhe bravo i qoftë. Por pse duhet Antonela ta atakojë njerëzit brenda? Sepse ndoshta ndihet inferiore, sepse do të tregoj me patjetër që unë jam mbi ju, të përdori portalet që tirin me mua sepse ti del në portale followersat, numrat e followersa siç ngrihen edhe bien. Se sa njerëz të bëjnë like prap siç rriten ato edhe bien. Kështu që unë mendoj që duhet kemi një kanalizim. Dhe kanalizimi është çfarë profesioni ke ti. Mendoj që Antonela se ka arritur akoma dhe po kërkon me ngulm që ta atakojë të tjerë dhe mekanizmi i saj mbrojtës në rastin konkret është sulmi. Okay. Dhe është e gabuar. Ndërsa tek Meridiani mendoj që ka harruar që nuk është opinionist brenda në shtëpi. Po bën opinionistin, po mundot të ndryshoj rrjedhën e lojës, siç e pa me Donaldin, besoj ta shohim dhe më vonë. Ashtu e kam pa dhe duke kanalizuar Fifin. Kështu që ndoshta duhet të qetësohet pak dhe të kuptoj që është banor, jo opinionist. Jo opinionist. Kanë hyrë të dy me këmbët e para, pa treguar nuk më intereson fare puna, karriera, sepse ato i gjykon tjetër kurs se sa personazhe VIP janë të dy karakteret, por kanë hyrë me këmbët e para duke influencuar njerëz që kanë 50 ditë që rinë aty brenda, që kanë një presion, një lodhje psikologjike dhe më duket që është një zgjedhje e gabuar. Të gjithë Antonelën mund ta njohim në një emision dashurie që e ka kthyer qytetet e para në emision dashurie, kur ne mund të shohim, mund të njohim më shumë rreth Antonelës. Gjëra më të bukura rreth Antonelës. Nuk e kuptoj pse bëhet kjo lufta e followersave, kjo lufta e ndjekësve, kur ne mund t'japim gjëra shumë herë më të bukura se ato dhe t'i përkushtojmë kaq shumë rëndësi Instagramit, ndjekësve dhe të luftojmë që unë hyra me 15 followers, a do dal me 50. Nuk ka rëndësi, sot janë, nesër s'janë, mbetet imazhi, nesër do dalim në rrugë, janë njerëz që na përgëzojnë për punën, për emocionet që kemi dhënë në këtë reality show. Si të pritën ty Klet këtë ditë njerëzit se ti ke patur kontakt të drejt për drejt tani më? Unë me thënë drejtën nuk e prisja këtë zhumë të madhe ku kam dalë. Dhe përshirë e për fund. Dhe kisha mërzitur shumë njerës, këtë nuk e prisja. I kisha lanë shumë, dhe njerëzit e mi kisha lanë par gjumë në të tëra. Me gjithë se shkoja shumë herë të flia. Dhe jam ndjerë shumë mirë dhe me komentet shumë pozitive dhe kjo më ka bëtë ndjem më vjen mirë. Shumë mirë për pjesën e ndërës. Më vjen mirë. Mirë. Për vetë atë dëmimit e Meridianit që, si që thash, kanë traduar pak ujrat, gjatë këtyre ditve, mbrëm, për që në sak, ka patur një debat shumë të fort, me tone shumë të ashpra, mes dy konkurenteve tona, mes Monikës dhe Angel. Shkak për këtë është bërë diçka tërësisht banale, thjesht një çokoladë, por duket që tensionet mes tyre kanë ekzistuar prej ditësh. Fillimisht, Monika, ju e keni parë të debatoj me Benjadën. Benjada, duke qenë shumë pranë me Angel, duket se kanë ndikuar edhe në një qasje ndryshe të kësaj fundit të Angel ndaj Monikës. Shkojmë minutëm në shtëpi sepse do flasim me të dyja. Jam sërish me ju yje kësaj here për të folur për një debat të zjarrt që ka kulmuar mbrëm. Shohim bashkë për kë bëhet fjalë dhe pastaj e komentojmë. Në një moment u futem brënda të thëma rëfimit. Dajrë dhe shikoj jenë që e kishte vazhduar vetë dhe po bënte ato banjo marinën për t'i shkrit qëkodatat. Bashk isha unë e që i thështimi taj që e mi bënë bashk. Nuk është që semi unë njës bënë të qokolatën dhe unë i vajta rrugës edhe ja prisha procesin. Ti së mprita, unë trash vjetë e mprit, ti së mprita e bërë e vetë, bërë e vetë tane. Ne po se e vash unë idenë duhet ta bërë shti, për regu në falë ta mora idenë. Më thanë kjo ujnë, qarë të bërni këtu me këtë ujnë dhe unë vazhdoj e vura të gjërat si për. Kushtë në tri aty ujnë, që duhet të rinë gjithë të bërë të bërë të gjithë kohëra. Sa që cojnë, pinë bashkë dhe kafjen atyre, cigaret, vetëm kërja japin, me në mundën cila vojë, vetëm kërë vjenë njëzët, pip! Kur tjetër është prej një dëshirë, pranoj e dëshirën e tjetër. Monika, si fund të tu, atë një se nuk duhet të bërë të u lezërin, kujdese, pusho, kusho, pusho, u lezërin. Monika, si fund të u lezërin. Monika, si fund të u lezërin. Stop, së më të regun të egoiste. Në mënyrë se si debaton, për mua shumë agresive. Ja thash një milioner, lere, po është e pa mundur me atë njeri të plasë, është e pa mundur. Në vive dhe njerë, në më abitet e mija, këtë shumë kesh punë me mua, ka është ditë të thamë. Nuk shkoj për të qetësuar, po shkoj për ti fryrë zjarët. O, të vishë anëla. Vërë janë 100 vjetë, me më abitet e gotave të vogla. O, ti, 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 o, ti,
egoiste dhe nuk do me ja dit. Edhe kur një tjetër do të bëj diçka për çepin e vet. Po ikani të lutem, po dërgonte mua ikse. Ti traumatizove një avriesh ti thoshe po vëm për lojë tani po m'akuzon mua se bëra çokoladë. Asi gjë nuk bën më shumë se Monika, se çat po të bëni në gjë më shumë hajde be. Pa pikë turpi thot grua 100 vjeç thot. Pesë interi ata kam nevojë ta të merrem me një punë. Un jam të edit, un jam të edit për ata shumë mirë vajte rregulla. Ajo ka ime letra me laps. Ajo, ka foli dozit, runu pe soja. Lere ta bëj ajo. Por mënyra se si i thot ajo dhe si flet dhe si shprehet është mënyrë rrugësh, rrugësh. Mos merret më kur me punët e mia, sepse përndryshe do e kemi shumë keq punën bashkë. Monika, gjithçka nisi për një çokoladë të shkrirë në banjomari apo? Jo, jo, nuk ka qenë kështu. Ne ishim duke ndejtur jashtë, ku shikoj Semin, nuk e pash mirë me thënë drejtën, dhe e pyes Semin, Semi, çfarë ke? Nuk jam mirë, tha, dua marr pak ajër, të ecë dhe po ecste. Ashtu ju afrua dhe Ariola, ju afrua dhe Donaldi. I thash, ke nevojë, i thash, të jem të bëjmë një xhiro bashkë, jo, tha. Pastaj e pash tek Banaku, edhe i them, jem mirë, mirë, ja do merë me çokolata, tha, dhe kisha hapur çokolata, tha, sepse dua të merë me një punë. Vjen Donaldi dhe i thotë, që po bën Sem? Po bëj çokolata, tha, se dua se ndryshe, tha, dua të bëj një punë. Okej, po bën të çokolatat, në moment thire tek dhoma e rëfimit. Ishe bashkë me Angelin. Thirrje te dhoma e rrëfimit, dhe unë kam qenë në fillim të kuzhina, se harrove ta thuash të detaje. Kemi qenë të dyja në kuzhinë, që në fillim duke bërë procesin. Dhe unë i them, ok, ke qenë dhe ti në kuzhinë, se harrova që ti jepi det. Dhe e pash Angelin që po bënte, aq më tepër që Angeli e paska ditur këtë gjë dhe ju afrova shumë normalisht, pa asnjë të keqe, vetëm thjesht për Semi, dhe i thash, po Lere i thash unë se këtë gjë do t'a bëj Semi. Filoj, bërtiti, bëri me ato të veta, dhe unë i thash, po ka shprehur dëshirën, ti e kupton këtë gjë, se gjëra t'u pa në këtë gjë, pasaj filoj debati ashtu si që ka dëshirë Angeli, për të qënë një loj protagoniste, dhe mbi të gjitha, ma nuk më shqetson asë njëherë qëfar thotë, ose si ofendonë, sepse ajo ka të edukatën e vetë, unë nuk e mësoj dotë, mua më vjen zorë, sepse realisht për Angelin jam shprehur dhe kam pas mendimin më pozitive, kam shprehur kudo, dhe sot Angelin unë nuk e di pse është në këtë pikë. E vetëm ja gjë që ishte, ishte vetëm thjesht për t'i thënë të lutem Lere për punën e Semit. Pasaj, në momentin që kërkon që të i rikthehet një bisede këtu e një muaj e gjysëm, mua pasaj më duke njerëzit ma linjë dhe unë i lë në rrugën e vetë dhe nuk mund të fitoj dot me një gjë që... E një qatë bezisi ka shumë? Arbana, unë e pash që Semi po bënd të gjyot rreth pishinës dhe më than që nuk po ndjehet shumë mirë dhe nuk e zjata, nuk thash asë gjë. Dhe në momentin që Semi është ullur dhe kemi filluar të flasim, e tha po më hajt në çokolat, po më hajt çokolat, dhe në thash, ajde e shpikim një çokolat. Dhe mendova që Semi ishte okej, do me thënë dhe ne mund bënim diçka nice dhe të kalonim mirë, dhe nuk mendova që ishte situata. Pra të ka shqetësuar fakti që Monika e paraqiti si kur ti në fakt ishe e pandjesh me karshi gjëndje së Semi. Dhe ne shkuar në kuzhinë dhe Monika vinte më kapte. Lëre Semin të bëj vetë. Jo, thjesht po përpiqem të kuptoj Monika për është mërzitur e një. Arbana, gjatë kohës që unë isha në kuzhinë me Semin, që shkuam për të bërë të dyja bashkë, kjo vinte më kapte. Lëre Semin të bëj vetëm, se është mirë. I thash më falë, kemi ardhë të dyja me Semin për të bërë këtë gjënë, sepse të dyja ve nalindi ideja dhe dëshira për ta bërë këtë gjë. Po pse skape të mirën ti? Përse duhet ikje? Një sekond. Përse duhet ikje unë? Dhe kur Semi ka hyrë në dhomën e rëfimit, duke qenë se më pyetën ç'do bëni me këtë
ujin që keni vënë këtu dhe këtë pjatën sipër, fillova t'i vë çokoladat sepse nuk e mendova as që Semi do vënoi dhe as që do ishte ndonjë problem shumë i madh nëse unë do i kisha vënë çokoladat mbi pjatë. Nëse do e dija që do kishte qenë kaq gjë e madhe, nuk do i kisha bërë kurrë atgjë, aq më tepër për të mërzitur Semin. Gjatë kësaj kohe Monika vinte më thoshte: "Ajo goca tha që doni ti bënte vetë dhe ti po ja prish gjën." Monika, e kemi nisur të dyja, po i thoja. Dhe kur Semi u acarua dhe iku në tualet, unë ndoqa e pashë që Semi ishte e nervozuar, u ktheva sërish në kuzhinë, mbasi unë u ktheva, Monika iku mbas meje, tu i thënë Semit, unë i thash asaj, po ajo s'më dëgjoi mua. Për çfarë duhet ta bëj një person këtë gjë? Domethënë në një moment që e shikon që këto dy gocat janë duke kaluar shumë mirë bashkë, pse do t'i frysh zjarrit në një situatë që nuk ka zjarr, që nuk do ndodhi sherr, është thjesht një mërzitje momentit. Dhe unë prandaj u acarova dhe i vajta, thash, mos u merr më me mua, më lër. Dhe tek të nxjerrja i jam lutur, të lutem më lër, të lutem më lër, të lutem shifunën tënde, sepse nuk doja as pak që Monika të ndërhynte këtë diskutimin i me Semin. Kaq. Ku je person që lutesh? Ti je person që i kryon më gjendjet. Ti vdes po shfaqin që i kam thënë të lutem më lër, nuk u dëgjua, nuk u pa që i kam thënë të lutem më lër. Dhe nuk më la dhe më shpërgjigjur, më shpërgjigjur duke më thënë nuk dua të shoh punën time, se s'kam marrë tu të shoh punën time. Pra Monika, jo, më the ti shiko punën tënde. Po, pra do të thash shiko punën tënde, ai kam thënë. Ka marrë të kur ti drejt Arvana mund të flas. Po, më shëra përfshirë të këgjëja? Po, po. Faleminderit. Se të gjithë do të flasin. Ideja ishte kështu që Monika, ti u mërzite, pse u mërzita? Po, ja, këtu doja me nis. Unë isha pak e agjetuar, më kishte kapur një gjendje sikletshme dhe po bëja atë rutinën time, që në fillim s'e kam bërë, se më zhdukur sikur të dukesha keq, tani e kam liruar çik veten nga këtë komplekse dhe kam filluar të bëj rutinën që kam bërë dhe jashtë. Nëse Monika e pa këtë gjë, Angel nuk e pa që kisha këtë gjë dhe u afrua. Dhe ajo që humbi Monika, që unë mendoj që ishte një keq kuptimi i gota, pastaj si ka rrjedh debati, këtë nuk e di sepse ika në atë moment. Jo, nuk kam qenë, kam qenë të marrëfimit, po Monika nuk e dëgjoi faktin që ne do e bënim të dyja këtë gjë. Ja thash unë, ja thash Sem. Kur u futa për të dhomarrëfimit, i thash Angelit më prit. Dhe kur dola dhe pashë nuk më kishte pritur, u mërzita, po në atë moment do ishte çdo gjë. Arbana nuk është kështu. Ariola. Jo, nuk është kështu sepse unë kam qenë në kuzhinë. E gjitha që ndron, çfarë tha, çfarë tha Semi? Po po, jo, prit, se duhet të ndërhy, sepse the një të pavërtetë. Çfarë thash pa vërtet? Nuk heq asnjë presje, asnjë pikë, të lutem Angel mos qesh se domethënë nuk e duhet dot. Po ka kamera, dashur, ka kamera. Po ta përveç kamerave kemi edhe sy dhe vesh më e dashur. Ka kamera, ka mikrofon këtu që e kemi dhe kemi edhe sy, kemi edhe vesh. Tani të flas unë. Ju shumë gjëra i shihni me sy dhe mikrofon. Nuk ka nevojë të qeshësh as të nënqeshësh. Po qesh se po merrni me një muhabet që ka lidhje fare me ju. Ta shpjegoj një gjë që lidhet me çokoladën. Unë dua ta them mendimin tim. Kemi disa herë Arbana. I ka thënë të lutem më lehtë ta bëj vetë, dua ta bëj vetë. Dhe pa u futur në dhomën e rrëfimit, që është e regjistruar, i ka thënë, të lutem mos prek asnjë gjë pa dalë unë. Monika dhe nëse ishte egzageruar, atë ishte i egzageruar. Arbana, po bëjmë një muhabet fëmijësh 5 vjeç. Momenti kur ti bëre sikur më lart. Sikur unë nga Inati e mora. Ju e kuptoj. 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 Po faleminderit, po mos reagoni si fëmijë dhe mos e ndjesni shpinë flak. Po mos e ndjeni ju me prapë, mos e ndjeni ju me prapë. Jemi prej dhe prej Moloni si ju të dy. Po mos u merrni ju me prapë. Jo ti mat, mos u merrni ju të flasu për gjërat e mia. Po na shkatroni veshët apo ça? Unë me Simin e kishim na shkatroni veshët. Ju të tjerë. Ja u kemi për borxh, të dashur kalamaj, të kindergarten. Se kuptova pse ju. Ja u kemi për borxh fare. Se kuptova pse të gjithë ju hyt ke çokoladë të shkrirë. Nuk hyra fare as nuk morëm me atë. Dy momente kishte. Sepse duhet ndërhyrje. Atë dy momente kishte debati që duhet besoj të diskutojmë dhe të flasim me njëra tjetrën. Angel, që i thot Monikës. O, Arbana, ajo përçënon dhe... Ti e 100 vjeç, dhe Monika, që i thot Angel, është nga rruga. Po. Këto janë mua betyre. Edhe kërësimin, do të... Mund të po? Tani, a mund të them që... Si nga rruga, Arbana? Atë që i kështë të ti, Monika. Po, e si ishte shpreje, po si e lje... Jo, se mos e kënë dhe nga kontekstit, Arbana, se gjithmonë kjo është përgjigja Monika. Po, pushomi, pusho të dëgjojmë njerë. Se tani të të vidhe... Unë thjesht mendoj që si biset mes dy grash, mes dy vajzash, nga të dy anët, mendoj që është pak e tepruar. Ndo shta pak më shumë nga Ana Angel si më ere.
të lutem, mund të them diçka. Po, por edhe kërcënimet janë të depruara. Arbana, kam që ditën që kam hyrë këtu, që këtu bëjnë komente të tipit brez patatinash, nuk përcillni asgjë, s'dini asgjë, jeni kështu, jeni të fyshkur, jeni, më thënë, gjatë gjithë kohës ka një paragjykim për këtë ndarjen e brezave. Dhe në asnjë moment, në asnjë moment nuk i kemi munguar të paktën Monikës respekt për hir të moshës që ka. Pavarësisht të gjithë komenteve, Monika ka që ditën, ka disa ditë, po këto ditët e fundit, që vazhdimisht më lëshon kunja mëngjes drek dark, mëngjes drek dark, madje edhe për ngjyrën e rrobave që vesh. Kështu që të gjitha këto të akumuluara, realisht nuk doja ta besoja që një grua e moshës së saj shkon kap një vajzë tjetër, shkon prap një vajzë tjetër të re në një moment delikat. Ta fri për tjetrën, dhe të njëjtën gjë ka bërë dhe kur patë debati me Fifin, dhe atëherë ti pyes edhe vajzat, absolutisht nuk është se mendimi është shumë, unë sigurisht që është mendimi yt, të pyes edhe vajzat e tjera të reja nëse e ndjen këtë gjë. Semi, e ndjen edhe ti këtë gjë? Cilën gjë? Këtë që thot Angel për Monikën? Jo, unë realisht nuk e ndjej. Edhe unë prandaj ja acarova me Ariolën sepse ndërhyri ose unë po të ndjej. Jo, jo, një fjalë tjetër. Semi po pyet, semi po pyet për paraqitimin e brezit, për patatën e saj më ngoj. Po ajo shaka po ja. Jam duke e vazhduar. E di unë atë shakan tënde, brezi i gjën ose ti je sa i Monika, po shpirt, ti je as pak të lutem. Po Monika më madhe. Ti je rem. Monik, të flas pak se ke kaluar moshën tim. E vërtet, patjetër, pse na drejtohesh për brez patatinash? Po jo, shpirt, ajo është një batutë siç janë bërë për kokën e Zotit, janë batutë. Unë nuk jam erë, shqyçu që je tjera. Po unë nuk jam, shqyçu që je tjera. Po shikoj zemër, ti duhet të vinësh. Nëse ideja është që un pata një gjë, në atë moment që dola, pata një agjitim ndaj Enxhit, do të kisha me do një ri po të ditë përpara. Arbana besoi. Sepse isha në atë gjë. Besoi dëgjoj me komentin e Monikës që tha ti që tani je 80 vjeç, më thonë gjë. Nuk e kanë 100, po të them 80. Domethënë nuk e di kush nga ne këtu është me të folur rrugë dhe kush nga ne këtu është më e papjekur, duke qenë se Monika vazhdimisht bën komente të papërshtatshme. Donald, nuk di domethënë. Mendim ke ti për këtë përplasje? Është janë njësoj. Duket sikur janë në këto filma të Avengers through Wonder Woman. Ilir. Realisht. Sinqerisht u mendoj që nga të dy brezët duhet ketë një linjë përbashkët në komunikim. Mendoj që ka mungesë respektit në folur. Kush ndaj kujt? Angel ndaj Monikës. Angel ndaj Monikës. Po. Okej, Penjada. Për më tepër, kur pretendon që përdojnë si fjallë jo banale në diskutim dhe jo kërcenim. Unë mendoj si ku njerëzit nuk t'i ngjon Arbana, ku ka mungesë komunikimi, ku tjetri nuk t'i ngjon, fillojnë këto keq kuptimet, edhe ku nuk ulën tavolinë, nuk arsyetojnë, nuk flasin për çfarë arsye është thënë kjo fjala, është nxefje mas nxefje dhe arrin në një sort vulkani si del për jashtë. E kuptoj. Sara. Di Arbana, unë po dëgjoj, vetëm i njëjës dëgjohet kurrë, domethënë kjo është e tmerrshme. Unë sa e flasun fillojnë gjithë. Në këtë rast Arbana me Semin edhe Fifin nuk e pash se kash një situatë si e ngritën Zanin, se më fal Semi dhe Enxhel, një situatë si pozicion edhe na çetsu. Si e shumë mendoj si ku dy persona keq kupton, si keq kupton, pastaj prap kthehen e flasin, s'ka për çfarë arsye të futen. A mund kjo kur unë vetëm pas Në mendimin tim, a mundem, Sara? Po, faleminderit. Siç e tha dhe Donaldi, mu veti Arbana, Ariola të lutem. Mu për veti Arbana më duket veti aktu ndë njerës si ose ndë një telenovel spanyol ose turke dhe pres nga momentin moment, falni që e them, që ndë njëri këtu do kapet për flokësh ose do... Në njëra, jo në njëri. Do njëra, sepse bisedat këtu arrin, nuk e din, dhe në një shkallë që... Për faj të kujt, se për këtë po flasë, të përfiqemi të kuptojmë, ne si publik jemi të paqartë. Tani, të gjithë e dim... Dhe duam të dim edhe ju, anën e kujt mani, se... Jo, nuk është çështja për të mbajtur anë, unë kam shumë respekt për Monikën, gjithashtu kam dhe shumë afrimitet me Angelin, nuk mund të them, nuk dua të mbaj kra, realisht për këtë lloj gjëje, e dim shumë mirë se si është tipi Angelit, ka ato ironitë e veta, ka qëndrimin e vet, ka tipin e vet, e dim dhe tipin e Monikës, nuk dua të mbaj kra, thjesht mendoj që këto gjëra... Mirë, a ka në një që do të më thot një mendim, një këtë mbaj kra? Do mbaj asë njëri këtu. Po, Donald? U mendoj se të dyave janë veshur sytë, që farë dolloj gjëje që të ndodhin, ato do kapin me njëra tjetën dhe do kapin personalin. Po, vetëm ka një diferencë midis dy gjërave, se njëra kërcenon, tjetra jo. Kush ishte kërcenimi? Arbana,
Ti bërë kërcënim më hapur. Wow, mos e zgjatë vendesin do ta tregoj unë. Ti ke bërë kërcënim më hapur. Ai është kërcënimi i hapur. Është shumë mirë të dhe në çështë do ndodhi një nga skenat që thot. Sara do ndodhi për shkak kërcënimeve që bën ti. Fifi, çfarë mendimi ke për këtë situatë? Fifi, dua të dëgjoj edhe Fifi. Po, zgjatë do ta. Unë realisht në këtë rast maj anën e Monikës, sepse realisht e respektoj Monikën përveç si njëri që është edhe për moshën që e ka edhe ruam shumë që kur të nxehe mos më i thon një dy fjalë më shumë, gjë që Angeli e ka bu, edhe e ka bu ju një herë, por ka bu shumë shpesh, të rrim shtrem dhe të flasim drejt, jam dhe e maj kranë e Monikës në këtë debat. Balina, se keni një 3 ditë që sulmoni kështu në grup, tresha. Ti e energjia e ti. Goca, mundemi të flasim? Se një nga gjërat ku tregohet respekti është për cilin po flasim, është edhe që ti të lejoni tjetrin të flasë dhe dëgjoni. Ndonjëherë të dëgjosh është më mirë sa të flasësh. Dhe e shikoj që ndodh shpesh tek mes jush me njëri tjetrin, gjatë gjithë debateve ndodh edhe me ne, dhe nuk është e bukur, dhe vim tek kjo te thelbi i kësaj gjës. Në fakt ajo që pam ishte një banalitet. Një grindje totalisht banale. Dhe këtu bashkohem me Donali që thotë këto të dyja kanë një diçka mes tyre që për çfarë lloj gjëje mund të kapeshin. Por ajo që është e rëndësishme të flasim është do ta kap nga ajo që tha Fifi në fund. E respektojmë Monikën për moshën që ka. Unë mendoj që njeriu duhet të respektuar kur e fiton respektin. Çdo njeri duhet ta fitoj respektin. Respekti i jepet edhe fëmijës. Madje fëmijës jepet, i rituri e fiton. Dhe unë shikoj të dy të rritur, të cilët të paktën në gjuhën që përdorin, nuk meritoj respekt për atë që thonë, për atë që nxjerrin nga goja. Dhe këtu i barazoj të dyja. Okay. Pavarësisht çfarë thot njëra dhe tjetra. Dhe në mos gaboj, këtë pjesën e ndarjes së brezave, kjo pjesa e ndarjes së brezave për mua është e papranueshme në një shtëpi ku kanë pranuar ty me rregulla të barabarta. Janë të gjithë të barabarta. Okay. Doni ta komentoni? Po. Unë Monika ka qenë një persona që unë kam detur që ditët e para që kam ardhur, që ditën time të tretë në live-in e parë kam parë. Çfarë ndodhi? Se ju keni qenë shmafër, po çfarë ndodhi? Pikërisht dua të shpjegoj. Që në live-in e parë kam parë atë videon ku ka dalë te krevati me Ilirin dhe Sabianin duke bërë ato strategji tash e themet. Mund të më lini ta vazhdoj historinë? Dhe duke qenë se nga jashtë kisha parë disa gjëra që nuk më kishin pëlqyer, megjithatë kisha vlerësim për atë si femër, për faktin që në këtë mosh ka zgjedhur të bëj këtë eksperiencë që është le të themi e vështirë dhe është një aventurë sa e çmendur aq edhe e bukur dhe ditët e para që kam ardhur kam zgjedhur dhe kam preferuar që ta njoh Monikën dhe të ulem pikë kafe me Monikën. Po çfarë ndodhi pra? Dhe ajo çka unë gjithmonë i kam thënë, hajde flasim për gjëra të tjera, pavarësisht se Monika është munduar disa herë të hapi biseda të brendshme shtëpie, i kam thënë flasim për gjëra të tjera. Okay, e kuptova. Dhe në momentin që unë vazhdova bash që Monika bënte të njëjta veprime, ato thashë theme, ato goditje, ato skema, unë u largova kur unë i bëre me njerëzit e tjerë dhe mos ka pëlqeu. Dhe Monika më ka pyetur te Banaku, pse je larguar, pse më je ftohur, i thash, po refuzoj të them në sy gjëra që mërzisin njerëz. Pra po refuzoj të them mendimin tim. Shikoj, kjo është një botë komplet tjetër, më duhet. Dhe kur je këtu apo kur ka qenë në minim me granitin, më kanë pyetur kush mendon që del dhe kam thënë mendoj që del ti Monika sepse vazhdimisht po të dalin video ku nuk del as pak mirë, ndërkohë graniti kërkoi falje për gabimin, reflektoi, ndryshoi sjellje, ndërtoi uralisë me banorët e tjerë, ndërkohë ti vazhdon bën të njëjtat gabime. Urdhëro ti, un nuk e soportoj faktin që të më thotë ti ke ardhur për ndjekës, ti ja ke dhënë bllokun. Jo, më lërë të mashtroj, sepse ka një medium shumë të madhe, dua të mashtroj. Ok, dhe do flasim pak pas të Arbana në shikon në sy. Për faktin që Monika dhe Ariola kapin njerëzit e tjerë që rinë me mua, bas krave të mia dhe i thonë mos rinë me mua, i bindin. Se nuk më lërë të mashtroj, më i bastaj. Urdra.
doli videoja pa, që tha këta brez patatina, pa, shako ndarje brez, shako ku di gjohën brez Instagrami pa, dhe kanë ardhë për followersa, dhe the, unë i kam qëndruar Monikës, por kur shikoj Monikën që del aty dhe thot për ne dhe për mua se kishe marrë personale, jo, të kam thënë, nëse unë nuk do i njëja Monikën, atëherë unë i vë blok, videot janë aty, të kam thënë, nëse unë nuk do i njëja Monikën, do isha një person tjetër, basi të dëgjoja atë koment, do i vija blok. Monika ka faj në këtë pjesë, po më duke shumë sa Tarelina, s'po e pranoj. Okej, do kemi mundësi të flasim sërish, në këto çaste do të ndryshojmë pak temën e bisedës, dhe në fakt është momenti për të pritur zarfin me rezultatet e televotimit. Faleminderit Erat. E dëgjove Ariola? E dëgjove çfarë? Që ne të dy kemi kap njerëz edhe po i kemi kundër. Ne kemi kap njerëz. Publiku ka vendosur. Se konkurrentja e parë që i shpëton televotimit dhe mund të vazhdoj garën është Benjada. Mbyllim një moment lidhjen me shtin dhe kthehem pas pak. Sigurohem që nuk dëgjohemi në shtëpi. Nuk dëgjohem në shtëpi. Okej, për ta rikujtuar edhe një herë tjetër për publikun, ato nuk e dinë që televotimi që kemi hapur të premten ka të bëjë me kë doni të shpëtoni. Dhe nuk e dinë që sonte asnjëra prej vajzave nuk do ta lërë shtëpinë. Por ajo më pak e votuara do të shkoj në televotim me dy të nominuar që do të zgjedh publiku në një televotim që unë do të hap pas pak. Kjo për ta sqaruar edhe një herë për publikun, të shohim se si do të reagojnë gocat sepse ato nuk e dinë që ne kemi hapur televotimin për të shpëtuar. Ju lutem mundsoni edhe një herë, vini në shtëpi. Jam sërish me ju. Publiku ka vendosur. Që përveç Benjadës, shpëton? Beatrix, a do vish të ullesh me... Po, Angel! Shpëton, ku shpëton? Të dyja, Arbana, nuk duam t'i kem. Do fshife. Beatrix! Më vjen keq, Angel? Po, është vërtet, domethënë? Publiku ka shpëtuar Beatrixe dhe Benjadën. Shumë mirë kanë bërë. Dhe të rrezikojnë ty për një televotim që do të hapet sonte! Të kanë bërë ndryshe. Atëherë, publiku e ti do t'ju atregoj edhe juve që më e rrezikuara në këtë rast, Angel, do të shkojmë në televotim me dy konkurrent, të cilët për herë të parë në historinë e Big Brother do t'i nominoj publiku. Pra, në këto çaste, deklaroj zyrtarisht të hapur televotimin për dy të nominuarit nga publiku. Kë doni të nominoni publiku? Dërgoni opcionet tuaja, këtë dëshironi të shikoni në nominim së bashku me Angel. Do zbulojmë sonte se kush do të jenë të nominuarit e publikut. Pra, dy personat më pak të preferuar nga publiku për të lënë shtëpinë e Big Brother. Angel, je lumtur? Shumë, Arbana. Vërtet, ky nominimi ka qenë i tmerrshëm për mua, sepse... Skandal ka qenë. Nuk e di, nuk doja, as ta besoja që isha me Trixën dhe me Benjadën, dhe as... Nuk e di, ka qenë shumë e tmerrshme. Nuk doja që asnjë nga gocat dilte, nuk doja as vetë Dilja, po të dilte Trixa do më vinte keq, po të dilte Benjada do më vinte keq, po Dilja vetë do më vinte keq, po më vinte baras keq, domethënë. Me kuptoj. Mirë, do kthehem tek ju pastaj sepse sonte do të jetë një natë gjatë. Mbyllim lidhjen me shtëpinë.
Paloma, e di që po më kërkoje gjithkohës fjalën për të folur për Monikën edhe për Angel. Kush ka të drejtë sipas teje? Sigurisht që Monika është si Monika, tani ka formuar karakterin e vet, dihet që edhe shkon për të jetë tendencioze, por më bën përshtypje Angeli. Po hiqet shumë parimore, po flet mbi baza, mbi kulturën, mbi miqësinë e tjera me radh dhe këtë i harron që realisht me vërtetë në atë shtëpi nuk merret për bazë mosha sepse luajnë të gjithë, por ofendon nënën dhe babain, njerëz që janë në moshën e prindërve të saj. Dhe mendoj që është shumë e rëndë mënyra se si i drejtohet, është shumë tendencioze dhe shumë impulsive. Po bëhet dashje badashje njeriu më pak i dashur në atë shtëpi. Okej. Okay. Mirë, do të kemi më shumë për të shkurtë publicitare, do të kemi më një herë pas pak për të vazhduar diskutimet brenda shtëpisë Big Brother me një mal me debate. Jam e sigurt, qëndroni me ne. Ri puna deri në këtë pikë me të lënë tjetra zoti. Të le se je. Ne ngri pa gradacionin këtu se më duket se jam të ngri. Jo Fifi, kondite, se ti isha aty, kupton? Edhe do të më bëni rekord. A be pastaj flas. Fakt që kam i vënë. Ah, si o ka kontaktin me ty. Po, po, po. Po doli. Si doli? Si te ti? Lav, lav! Nuk sa pëmë që zderë këtë. Do më kujtosh, Antone. Ta shtë këshu Edhe do më njofësh edhe do më shofësh. Ta shë bëjë gjithë ditë me. Po. Antone nga boba. Së shtë e vërtejtë. Pa shalë boba. Shë të gjej mund të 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 më bëjë. Që të shë të shë kohë. Që Për ty? Po, po moj, 10. Ishim atje të cepi qaj? Mas pishav. Jo, e atje të shëzmanot. Ja, di kemi të rrisë bashkë drejtë së drejtë në ekranin e Top Channel me Big Brother VIP. Jeli kishon që mund të anish në dy kanalit dedikuar në të tomë në digital Big Brother 1 dhe Big Brother 2. Në aplikacionin digital kudo dhe për të mësuar ofertën më të fundit, vizitoni digital.al. Tani, do të shkojmë në shtëpi për të folur për një nga raportet më të diskutuara që nga fillimi i këtij reality show. E kam fjalën për marrëdhënien me Semit dhe Donaldit. Në fillim dukej një miqësi e fortë, ata kanë treguar vetë që kanë të përbashkët mikeshën më të mirë të Semit dhe njëri të rëndësishëm në jetën e Donaldit. Një miqësi që fillimisht ju e pat, besoj ju që na keni ndjekur që nga fillimi, domethënë të gjithë, është komentuar edhe në mediat online, është diskutuar edhe afrimiteti i tyre, pastaj e kanë sqaruar, pastaj gjatë këtyre ditëve ka patur një debat që ka shkaktuar tension tek të dy ata, po në mënyrë veçantë më shumë tek Donaldi. Shohim së bashku fillimisht dinamikat e këtij raporti mes Semit dhe Donaldit, do t'i komentojmë pa diskutime edhe bashkë me ata. Ju lutem mundsoni Lidhjen. Jam sërish me ju, sa ere për të folur për diçka tjetër. Më dëgjoni? Po. Okej. Okay. Atëherë, përpara se sa të shikojmë një tjetër moment që ja vlen të diskutohet për të kuptuar pak edhe qëndrimet e gjithsesi, do doja të pyesja pak Semin dhe Donaldin. Po. Semin dhe Donaldin janë bërë pjesë e shtëpisë Big Brother që nga fillimi, apo jo, që nga data 5 tetor. Doja të pyes, ju e keni ditur për njëri tjetrin që do të futeshit brenda shtëpisë Big Brother? Jo. Nuk e keni ditur? Jo. Nuk keni komunikuar me njëri tjetrën përpara se sa të futeshit? Jo. Okej. Okay. Dhe pastaj keni parë njëri tjetrën brenda shtëpisë? Po. Dhe nuk e keni ditur që as Donald do hyj dhe as Semi do hyj? Jo, unë kisha parë që do hynte Romeo. Unë kam dëgjuar edhe kam parë nëpër faqet e dhe portalet e Bigut në përkomente që është diskutuar emri Sabianit, pastaj kanë pas portalet që kanë nxjerrë emrin e Semit, siç kanë nxjerrë emrin e Romeos, do kisha një supozim. Okej, okay, po si njerëz që jeni njohur më përpara nga po, jashtë dhe keni qenë miq nga jashtë, nuk keni qenë nga ata që keni telefonuar njëri tjetrit për të thënë të futesh te Bigu? Jo, sepse nuk ka qenë situata. S'ka qenë ashtu situata. Ne nuk është se flistim dhe kishim muhabet me njëri tjetrin në atë moment. E kuptoj. Pastaj kur keni parë njëri tjetrin brenda në shtëpi, ju është bërë qefi, jeni ndier të gëzuar, të lumtur? Unë për një moment jam ndier çik në siklet, pastaj u takuam edhe isha, u ndjeva shumë më mirë që ishte Donaldi, dhe nuk ishte Romeo, se mendoja do ishte Romeo, por me Romeo nuk kam aq shumë afrimitet, kështu që
u lumturova që ishte Donald. Donald, po ti, ndjesi pati kur e pe Semin? Okej, më bë shumë qefi, sepse unë me Semin jashtë kemi kaluar shumë momentet bukra, kemi qesh pa fund, dhe është një gotë që unë kam pas kemi jashtë, është njeri që unë kam kaluar një kotë bukra jashtë, dhe mendova se do ishte mirë, mendova se do kishte edhe problem momente si klesme, pa tjetë që po, sepse dhe Semin si do ishte tjetë unë kam një në bora, por domethënë kjo është situata. E dija që mund të kishte momente të cikleshme, sepse një natyrën e Semit. Por kaq. Okej. Po. Më mirë që ka qenë apo? Më mirë mos kishte qenë? Jo, jo, unë Semin e dua fort. Po më mirë që ka qenë. Po. Po thua kështu? Po. Okej. Mirë, shohim këtë klip dhe pastaj komentojmë së bashku. Okej. Po, kam pas plakot. Një vjetë bjën. Po, përsa e nda? Po, u përshë më gjëra bashkë. Një mdar kesh. A? Kesh. Pa deshë për njëri tjetëri. A? Pa deshë për njëri tjetëri. E, do me ndaj. Sërëmi, shko më flasë për semin aty këtë flasë. Pa deshë për njëri tjetëri. E, kështu plakot. Shumë njërës të një që e mora me. Njërës të një të të gjashë. Jo, nuk e ndrojnë. Shumë të të flasë. Të sepse jam shumë i turbut. Këtë desë për atë. Jo, si është për. Të ne jemi të lidhë me njëri tjetër, se kemi 3 vjetë, 2 vjetë e gjysë. E? Kaq. Ka një mundësi rikëthimi? Nuk ta thëmë bërë. Jo, mund. Jo se... Në hapë qikë vëmë, tjerës, ta të gjemë që a bërë. Në shtëpinë e Big Brother, sonë të ka ardhë një person që do të flasë me njërin për jush. E di që e je i trovot? Një të flasë. Qa thot kjo, ju kjo? Roj. Mere vetë, mere vetë. Me qënë se këj bëhet kejtë, sepse ka një tjetër lojnë ndjesie, thëmë, oke, ikë, bla. Edhe mënyra se si këthet të përgjigje, janë fiksa ato sytë që e shifte atërë në filim, këshu, do më thënë, e shifte neve, po ndërkome mëndjen të bora, ishte njëri ju me i dashuruar në botë. Donaldi thot që nuk e di së është i turbull, po unë jam e sigurt. Donaldi thot që nuk e di së është i turbull, po unë jam e sigurt. Si një putje si shokët. Një putje si shokët? E kështu mua beti, unë jam shumë e lumë të për ty, djallë. Dhe ti një të këtë ashtu prëndër, si Big Brother me një nga gocat. Prap, pika mua, zëtë. Ja, mos më ka smori qunin. Jam djerë ma afert, ka qenë me Semin edhe Donaldin. Gjomi Bora, s'ka asgjë këtu, ta dish. Do kishte dhe i gjithë keqe në qëfë se do kishte për ty? Po, do kishte, sigurisht. Se që do bëjë një kotë? Zemra vogël, ti jam dritë. Pa, ma, se po bërë. Se si vogël, vjesht të vogël. Si vogël. Pa që deklaruar detektivja. Unë jam vetëm në shpiti. Kërë i kushe shë? A, kërë i kushe shë? A, oke. Po. Po, s'po jam si, nuk e si në momentin. Femi, mund të flasë? Pa. Shiko, vërtet e ndjeve të në shumë kish për atë situatën që ndodhi të vide që ishte në fund fare. Realisht, unë borën kam 15 vite që e njofë dhe kam si motërën e time, sepse motërën e kam në Kanada dhe borën kam pasu më afer. Në lidhje me Donaldin... Po, të luta, ma mund të flasim për Donaldin dhe për ty dhe për ju që jeni brënda shtëpis borën. Ne e duam shumë, po a mund përqëndrojemi të kju? Oke. Ti hynë në shtëpinë e Big Brother dhe e pam në një përmbledhje të klipit që ti ke qenë fillimisht shumë afër me njëherë me Donaldin. Po. Dhe më shumë se njëherë ke qenë ti ajo që ke zgjedhur të flasësh për lidhjen e Donaldit. Shumë më tepër se Donaldit. A mund të të pyesim sepse e ke bërë këtë gjë, është një pyetje që vjen nga publiku, a?
sepse kam qenë që në ditën e parë që janë njohur dhe di sa dashurit madhe kam për njëri tjetrin dhe në momentin që janë darë, nuk kam dashur që të ndashin dhe kam qenë, jam mërzitur shumë për qenë sinqert, dhe di sa është mërzitur Bora, di sa është mërzitur Donaldi dhe kjo gjëja ka qenë njësoj se që mund ta bëja jashtë që i njoftë të dy dhe pse mos të tentoj që ti jem prapë të dy kur e di që duhen aq shumë. Kjo ka qenë arsyeja. Okej. A mendon që kjo gjë ka mërzitur Donaldin? A e ka vënë në siklet? Dhe pse ka vazhduar ta bësh të gjën nëse e ka mërzitur? Po, e ka këtë gjë vura re për të thënë drejtën, me të drejtën herën e fundit që ndodhi biseda dhe e pa që u mërzit. E tash okay, kjo është era fundit që un flas, më fal që kam ndërhyrë drejt tani. Thjesht e kam bërë ashtu si me qëllim të mirë, sigurisht që me qëllim të mirë. Po për sa kohë që Donaldi mërzitet, nuk dua ta mërzis dhe aq më tepër të ndërhyj në jetën e të dyve, pavarësisht se e ndjej veten ashtu të përfshirë emocionalisht, mbase jo detyrimisht, sepse s'duhet ti me përfshirë në këtë gjë më shumë. Po pse ndjen veten kaq të përfshirë? Po dhe kam gjanë të dy. E kuptoj, po mund t'i kesh gjanë edhe mund t'i lësh gjithashtu në jetën e tyre njerëzit. Po e drejtë, është e drejtë. Dhe kërkova sa. Po dëgjoj, nuk po të gjykoj, as nuk po të akuzoj, po thjesht po përpiqem të kuptoj. Arsyen, po e them arsyen. Thjesht i kam gjanë dhe dua shumë që të jenë me njëri tjetrin. E dua që atë gjën. E dua që atë gjën që janë arsye pse janë darë, di që nuk janë ashtë mdhaje dhe prandaj dua që ta sqarojnë edhe ta flasin sa po të dalin nga këtu. Edhe nga ardhja e Borës këtu brenda e pash që të dy ishin ulur një çik. Thjesht kanë nevojë të flasin për këtë gjë kur dalin nga këtu edhe po tani nuk flas më, i kam premtuar Donaldit edhe i kam kërkuar dhe falje që nuk ndryhim te kjo gjëja. Thjesht e kam mëshu afër zemrës si gjë, po I am done. Nuk merrem më me këtë gjë. Më ha këtu nga brenda, po nuk do merrem më me këtë gjë. Balina, por ti semi kur u pyete bashkë me Donaldin nëse kishit komunikuar përpara se të hynit, për të folur me njëri tjetrin, nëse për faktin që do ishte të dy në Big Brother, thatë që nuk ishte e tillë situata, pra ju nuk ishit aq të afërt. Pra, semi ti, për para se të hyje në shtëpinë e Big Brotherit, nuk kishe marë kaq për zemër pajtimin e dy njerëzve që i doje kaq shumë, apo jo? E kam pasur. Duke si kur këtë pozicion e ke marë brënda shtëpisë? Jo, jo, e kam pasur, realisht e kam pasur. E kam pasur dhe e kam përnë bërë. Në të shkushte, sepse sa po në thej që ju ishet në rethanat të tjera, pra afiliteti juaj nuk ishte i tilë. Ma di ti undjeve në siklet, fillimisht kur e pe Donaldin atje. Po i referojnë fjallëve që sa pëse? Po, dëgjoj, ideja është që unë, Donaldi me Borën nuk takoheshin, dhe normalisht unë jam shoqe me Borën. Borës e kam thënë që mendoj që duhet pajtoheni, mendoj që duhet të diskutoni, në basa jo të pajtoheni se nuk jam unë asë kush për ta vendos të gjënë, po mendoj që duhet diskutoni dhe kam shenë gjithë kohës ajo që e kam shtyrë këtë gjënë, nga ana ime me Borën, sepse me Donaldi nuk mund ta bëja. Pra, po, ke vazhduar edhe po e bën, Belina po thotë që po vazhdon e ke bër brenda shtëpisë së Big Brother. Po, sepse këtu e kam Donaldin dhe kam mundësinë t'ia them të gjën. Atëherë nuk e kisha mundësinë t'ia thoja sepse nuk doja të dukej kështu si por semi prifti që do të bashkoj dy njerëz. Semi gjithsesi ti ke vendosur t'ia thuash dhe më shumë sa më shumë ka ecur koha brenda shtëpisë, më shumë e ke thënë këtë gjë. Po, fillimisht në thjesht pam afirmitetin shumë të madh mes ju të dyve, që ju e sjaruat pas disa javësh. Po, sepse unë nuk jam afirmitet të zinë disa njërës, me të drejt, ndosha edhe kishë kuptuan, tani që unë pash, i ripash pamit, unë jam nga ata që kam thënë që në fillim që nuk ka një interes romantik mes tyre të dyve dhe nuk do zhvillohet një gjë e tillë, por gjithsesi, kur pash pamit këtu, ishe një afirmitet i cili disa njërës me të drejt i ka vënë dyshim. Ke vendosur tani papritur të ndryshosh lojë apo si se nuk e kuptoj pozicionin tënd. Realisht un pozicionimin tënd në këtë debatin e fundit me që u bëshkas Meridianin në fakt. Mund ta shikojmë edhe debatin edhe komentojmë. Ta shikojmë edhe debatin dhe komentojmë pastaj. Kush
prej qunave në shtëpin ton të dashur të pëlqen më shumë. E ka grun për jashtë, ti i fejum. Zyrtarizdo kjo, ka grun për jashtë. Qemi ka fiksume dhe ka bon, a i ka një ka të jam vetëm për momentin. Më vetëm jashtë. Që lektë me thonë, bra, ka bon, ka të ka, je Donaldi, vla. Ke Donaldin, kemi vetëm. Duket si kur ti po mena e pjesa e borës, edhe unë për vetës do dhe ato është dikushe filani filanes. Po ndosht ashtu të rastu. Unë jam vetëm në shpiti. Kërikush është... Absolutisht. Ah, okej. Po... Por të jeshtë në kisha të gusë, doja me puthat natë edhe... Doja dhe më vide ta putja dhe... Shumë kesh. Shumë kesh? Shumë kesh, po. Se pas me e shumë kesh. Po i bënë shumë presion. Edhe i thashtë temi da, ka mundësi me lujt lojnë tonë, pa bë avokatin as kujtë, kupton? Sepse në qoftë sa ajo kishte ardhe u pat në sy dhe tentove dhjetor ta puthe dhe në fund fare puthe, tani po thua jam single. Po spiti si mund të them jam i lidhur pa diskutuar shumë gjëra që mua vrasin. Donaldi tha jo, un jam vetëm dhe unë mora përgjigjen që doja në fakt, po ajo që më bëri më shumë përshtypje ishte Semi. Mos fit kështu jam. Jo, do të flasim bash. Base deli jashtë se çfarë dhe me base. Po patjetër mos sa me base janë gjëra. Po ta marrë fjalën një herë, base kur deli jashtë shikon se kjo gjë nuk rregullon. Po nuk mund thosh se ti para se të vjen të bura Mos tu jam single, ti nuk je single në momentin. A e përdo më njofë si Donald Veshaj dhe jo Donald i Borës? Pse jam i lidhur? Ti do të them jam i lidhur? Jo, nuk po them atë, tu shë jam i lidhur. Unë jam i lidhur, jam i lidhur. Si flet, jam i lidhur, jam i lidhur. Është presion shumë i madh. Është presion shumë shumë i madh dhe unë me veten time dua të qartësoj gjërat e mia. Momenti që të kam ty përballë, që ti të konsideroj shumë shoqë dhe vlerësoj, nuk do të mbash krah. Ti thjesht duhet të mendosh drejt. E kupton? Ti jam. Nëse thua jam single, nuk e kuptoj. M'fal. Single. Okej. Nëse thua jam single, nuk të kuptoj. Unë jam vetëm këtu tani. Shumë mirë, bravo. Sare ka ra në pytje, për shamull, nëse Donaldi mundet me përqyna i kënd tjetër, ajo ka këcy, edhe u konë, like, ajo është i zënë. Ndërkohë Donaldi e thëtë në kohën që kjo nuk është i zënë, kjo është vetë këto. Njëri ju ka thënë një gjë, kur ju dha mundësia me taku, u bë për ujtë ftohtë. Po, kjo njëri ju ka thënë një gjë tjetër, një natë për para, që është i pa qartë. Semi me ndonë se do merte dhe mendje ndryshe, po mos të hynte në këtë histori, asi herë jo. Edhe jam e bindur 1000%. Bëra ka bindur të që. Që në puta? Po. Nëse thua që jam single tani po. Unë nuk them do të jam i lidhur, se nuk jam i lidhur. Them që je i lidhur së shumë. Po kompliketi normale, të jam trazuar në kokë normal që jam kompliketi. Po pitet të mua ndal. Të gjej veten tim ose mos tim rahat me veten tim, edhe vetëm semit Italisë saj ose jo, ti mos thuaj kështu. Pa fare se ti atë njeriu se vlerëson shumë sa mua. Ka gjëra për të sqaruar me njëri tjetrin, po mbase përdorimi i fjalës single nuk më pingëlloi mirë në atë moment. Mos thuaj, po mund të thuash ti në ti në ti që thua, mos thuaj ti, mos thuaj, sepse ti nuk je në kokën time, sepse ti në qoftë se i di gjëra, ti po mbanan, e kupton, kaq. Çfarë po bëjmë? Thjesht po mbanan, kaq. Ti logjiko, e kupton, sepse ti di gjëra, realisht. Mos them që ti di çdo gjë, e kupton? Për të gjë më merr ti kesh nga sen. Atë që më bëjë. Okej, po nuk pras dot me ty, sepse nëse ti flet me mua, flet se më do mua si Donald, më do mua si person. Është sikur polica ty të majt të kryta, e kupton? Do ta diskutoj. Se nuk të vret vetëm ty, më vret edhe mua. Më vret mua më shumë, jo ty, sepse ti në fund je shoqja, e kupton? Valla, po katë vallaj ti që nganjëherë kur tjetri thotë që ore un jam vetëm, jam tek. Fakti që ajo po bën më shumë avokatën dhe po merret me lojën e Donaldit me lojën e vet. Un fola atë që parë se pas ai se ka. Po, do të bëjmë gjë të thjeshtë, sepse ajo gjëja është teori. E kupton? Cila gjë është teori që puthe njëra këtu dhe po thua nuk e di ku janë, nëse vjen njëra me bukur te ti. Un dashurosha. Po, pra se. Po ashtu pra ishte ti. Po ja njerëz të martuar mo. Po flasim po kemi. Po ne se mendoja shumë. 20 vjet. Ja njerëz të martuar. Dërko ai nuk ka mujt asnjëherë me thon mendimin e vet, sepse gjithmonë ka qenë Semi ajo që ja ka kët tonkuan. Që ti po bën dytit, nuk është këtu. Dhe në momentin që s'është këtu, po them mendimin tjetër, po s'e shpoj, po them si e shoh. Kam në një pikë vlera unë si person të këtu? Në momentin që nuk jam sqaruar me atë njeri unë. E kupton, s'duhet valla, s'to valla. Mund të them unë jam i lidhur pak, se unë jam njeri i somur valla, më beso. Unë jam në lidhje dhe unë jam non stop valla. Ça qysh tek pse? Unë kam 6 muaj ndar, jap një puthje këtu dhe duhet të them që jam i lidhur, jo unë s'do thoshën që dallesh ti. Ça do gjenje veten, okay, po jam. Po shpiti kësa kam grëmë në këtu për ju. Jo shpiti unë për ju përgjigje në asur se që janë shpiti. Me nuk atë bëjmë e këtë fare, pas së më ha fare më beso për të gjimë këtu. Ma për vetën time, po ku t'ja për mua në fund? Për ja njeri jo, ka bërë njeri diçka për mua. Në fund, ka bërë? Jo zëma, ka bërë shumë pak për mua. Shumë pak. Unë do bëj çfarë të dua unë, çfarë më bën mua të ndihem mirë. Do mendoj një herë për veten time.
S'kam asgjë për shtuar, jam shumë e lumtur që të jetë vetëm dhe të mendoj si do Donaldi pa diskutim. Edhe pas debatit i kërkova sinqerisht falje. Edhe kaq, mbyllat kjo gjëja. Kaq të mbyllat kjo gjëja? Pa tjetër që mbyllat kjo gjëja. Kam menduar që kam folur si pasoj atyre që kam ditur ose që kam parë, edhe nga dëshira mirë për që më bashkë, mbas e pas kam eksagjeruar ato gjërat që kam thënë që nëse do vinte dikush tjetër Donaldi do kanë qenë totalisht shaka, sepse s'jam askushi për të ndaluar Donaldin të bëjë çfarë të dojë nëse dikush vjen dhe përqen dikë absolutisht që nuk s'kam fare kish... qartë them këtë, për këtë gjënë, kupton? Unë thashtë si do ndihesha unë do ndihesha kesha, do ndaloja unë Donaldin bëjë qatë dojë, pa tjetër që jo. Se Donaldi ka jetën e vetë, unë kam jetën time. Po do ndihesha kesh, po, nuk gënje do që do ndihesha kesh. Kaq. Është situata dhe unë kërkoj shumë diës Donaldit publikisht që kam ndërhyrë në këtë gjë. Dhe Antonela nuk mendoi ashtu si ty që vëmendje jam duke marrë për historisë të Donaldit, nuk mendoj se më bën për lojë këtë gjë. Gjëra të tjera në jetë këtu marr. Kupton? Nuk vjen keq se të ke parë. Ka lë deri në të fazë që se më bën. Ta shikoj se për ndryshe nuk ka sens. Tani që un jam pak më e qetë dhe më mirë veten time, do e shohësh edhe ti. Çfarë mendon banorët e tjerë? Fifi, ti çfarë mendon? Unë realisht atë që e kam mendu e kam thënë. Ma bëj një pyetje më specifike. A do kishte qenë ndryshe Donaldi brenda shtëpisë Big Brother pas Semin? Mendoj që po. Meridian? Jo, unë fakt, ai muhabet nuk ishte zgjatur kaq shumë qoftë se Semi nuk do bënte atë debat që bërë. Unë i bëra një pyetje Donaldit dhe ja bëra shumë, e kisha shumë sinqerisht kur i thash, lere Donaldi që jetë Donaldi. Dhe jo Donaldi i Borës me këto prapashtesat. Mu s'do më përqende që gjatë gjithë kohës, aq më tepër në një show televiziv që qemi në tani, të kisha të mbiemër gjatë gjithë kohës, i filanës. Pra aq kohë sa Donaldi e tha publikisht që unë jam vetëm, pas një periudhe shumë gjatë, unë nuk e di dhe më thënë mënyrën se si e mbrojti Semi, nga njëherë mu më shty pastaj, lind një dyshim si kur... Donald, qëfar të nervozon? Qëfar të nervozon? Një gjithë diskutime, rëbë. Se? Se nuk doa të jam të qëndër vëmëndjes për të gjënë. A me ndonë që... Dhe që një gjëja ime private dhe... Po. Më A me ndonë që nëse Semi nuk do kështë diskutuar për të gjënë, nuk do ishte diskutuar kjo gjënë për në shpiz vibrata, apo do ishte diskutuar për mërësisht? Nuk e kam hapur unë diskutimi, ka qenë gjithmonë pitit banorve tjerë jo, që i kanë bërë pitit Donaldit. Tjerë që kam gjënë, një sekundë flasë. Unë e thash dhe para pak, Arbanku në pyete që e dia paka shumë pjesën e Semit të brënda, e dija që do kishte situatat si kleshme, por nuk mendoj asë një në bot që Semi këtë gjinë e ka bërë për lojë, dhe këtë për të gjinë dalë garant. Nuk është loja Semi këtë gjinë. Semi thjesht është protektive ndaj shoqës vetë, po thjesht nuk e kupton që s'ka pse bën proteksion ndaj meje, se nuk ka lidhje me proteksionin. Pjesa tjetër që ndoshta më bën që të ndihem keq është që ndoshta Semi ose vetëm gjë që më bën të dyshoj është që Semi nuk më vlerëson. Okej, nuk më vlerëson si Donald, por thjesht se kam qenë nish i dashur i shoqes së saj të ngushtë, e kupton në çdo moment. Po, pra, po në momenti që unë diskutoj për diçka, në momenti që unë, ajo gjëja ime është personale dhe unë e them diçka, nuk ka nevojë, e kupton. Po, dhe kjo gjë jam, domethënë, e patjetër të shpirit, e kuptoj, dëgjoj, trust me, unë të dua shumë. Më beso për të gjën. Të dua shumë, të kam dashur nga fillimi dhe do vazhdoj të dua se të dua si njeri. E kupton? Realisht. Më beso për të gjën, ta them vërtet, me gjithë pasqyrimin tim. Të dua si njeri, sepse e di që je gocë sinqert. E di që je gocë që nuk e ardhur këtu për të bërë lojë, e di që gjërat që i ke thënë të vërteta, e di që gjykon drejt në gjërat dhe në situatat e tua. Por ajo gjëja realist, unë jam tip. Okej. Okay. Unë jam tip që mbaj, duroj. Si këtu si arsin lidhje, duroj. Apo ama vjen një moment që unë them stop. Sepse ndonjëherë duhet mendoj dhe unë për veten time. Dhe realisht. Dhe ka ardhur koha që unë mendoj për veten time. Kjo është gjitha.
Dhe Albana realisht nuk dua ta hap nëse diskutim sepse bëhet fjalë për një person të tretë që nuk është tu. Okej, okay, po donaj. Dhe mendoj anën e asaj dhe nuk dua. E kuptoj. Po për këtë person ke qenë ti që ke folur brenda shtëpisë. Nuk kam pyetur, pa kam folur. Jo. Donald. Ma ka pyet Fifi. Jo, Donald, ke folur edhe pa të pyetur? Thua? Po patjetër. Vërtet? Dhe nuk e bëra asnjë gjë të keqe kur ke folur sepse ka qenë është do jetë ti di më mirë kohët e foljeve njëri i rëndësishëm në jetën tënde dhe nuk ka asnjë gjë të keqe. Ajo që përpiqemi të kuptojmë është që pse të shqetëson kaq shumë. Kush? Domethënë, kjo bisedim, kjo diskutim, sepse u pa që në spektaklin e kaluar. Sepse diçka ime personale. Absolutisht, është diçka jote personale dhe të gjithë ju keni shumë gjëra personale, të cilat zgjidhni mos i diskutoni me dikë tjetër dhe është fair enough, shumë mirë që bëni kështu. Po. Por ti ndihesh dukesh në siklet. Po, pra, sepse nuk dua të flas për të gjën, sepse gjërat që kam thënë, domethënë gjërat që mendoj kam thënë dhe i thash dhe nuk kam se ta diskutoj tani prapë tu. E kuptoj që publiku meriton një sjarim, po besoj se isha shumë i qartë. Unë kam, po. Nuk është çështje sjarimi, është më shumë çështje që dikujt i dërgon varsen para ca ditësh. Pastaj, domethënë publiku. Sepse është një datë e rëndësishme për mua dhe është historia më e bukur që un kam pasur. Shumë bukur. Shumë bukur. Ne si mos bëjmë kequn? Si? Tani si mos bëjmë kequn? Kupton, është gjithë shumë i bukur që nuk jo, shumë i bukur është, shumë i bukur është, absolutisht, themi, shumë i bukur është. E qepa, nuk po, jo, fol sa të duash, por, të shohim se çfarë mendojnë njerëzit, se mendimet janë të ndryshme, çfarë mendojnë njerëzit për sjelljen e gjithë secilit, dhe çfarë mendojnë njerëzit për sjelljen e një vajze brenda një shtëpie, si shtëpia Big Brother, ku është patjetër reality show etj etj, por gjithashtu një lojë për këtë qëndrim tënd. Çfarë mendon Balina për shembull, dhe do t'i pyes pastaj edhe të eliminuarit nga shtëpia Big Brother. Semi para un përgjithsisht un kam mbështetur. Ti e di që kam mbështetur. Edhe edhe për arsye që kanë shkuar për te lojës, kryesisht për arsye që kanë te kaluar lojën, duke dashur të jem shumë e ndjeshme në ato situata. Megjithatë, në ato raste kur më dashur të jap një këshill ose të tërheq vëmendjen, kam thënë, të lutem dil nga hija e Donaldit. Luaj, bëj lojën tënde. Tani kanë kaluar pothuajse 2 muaj që ti je aty dhe jemi prapë këtu. Unë për të thënë ty, Semi, ka ardhur momenti të bësh lojën tënde, të mos i bësh hije lojës e dikujt tjetër. Dhe asë roje, lojës e dikujt tjetër. Në atë debat, gjëja që nuk më pëlqeu, ishte që unë, dhe jam e sigur, njësoj si unë, gjithë të tjerët, donin të dëgjonim Donaldin, çfarë kishte për të thënë. Jo Semin. Ishte e pa vënd, dhe nuk i bëre punas vetes tënde dhe askujt me atë ndërhyrje. Për kundrazi, të lutem, unë mendoj, ka kaluar 2 muaj, është momenti që ti të fillosh lojën tënde, dhe unë shpresoj që ti të dalësh në lojën tënde. Donaldi ka lojën e ti, jeni 2 lojtarë të ndryshëm, keni hyrë veç e veç. Nëse mund të përgjigjem, po. Realisht 3 javë që unë nuk rrimë me Donaldin aq shumë, në sensin që ndaj mendime, ndaj kohën, knaqem, bëj gallata, por... Po nuk është rrim gjithë kohës bashkë dhe unë... Jo, nuk rrim gjithë kohës, nuk po të them këto, unë po të them që e ke një sytë e loja Donaldit dhe mua më duke sikur je duke dashur të ndikosh ose të orientosh lojën e Donaldit të paktën për sa i përket. Jo, kjo është çështje loje, të gjendë e bëja dhe jashtë. Të gjendë e bëja. Nuk e ke bër jashtë, po e bën këtu dhe ne po gjikojmë për këtë që po bën këtu. Po përballë, atëherë nuk kisha mundsinë ta kisha, kupton? Kjo ishte gjithë gjëja. Si? Unë mendoj se Donaldi... Jashtë, po kjo është ideja, është nuk dishan Donaldin t'i thoja që mendoj këtë gjënë, t'lutem, shifë edhe njerë këtë gjënë, se shumë e bukur. Mendoj se Donaldi meriton të dëgjohet për gjërat që a i ka për të thënë, meriton të respektohet për gjërat që ka për të bërë, pavarësisht se çfarë zjedh të bëj, dhe meriton të shikohet si një lojtar që bën lojën e ti, si kurse edhe ti, si kurse çdo njëri tjetër aty brenda. Çfarë mendon Angel për këtë situatë? Jo, faktikisht në mendjen time tani po mendoja që nëse kjo nuk do ishte një lojë jashtë, do kisha dashur shumë që të kisha patur një shoqë të ngushtë si Semi, që kur të ishte në tavolinë me ishte dashurin tim, që kujtonte të atij se sa shumë ndoshi dhe të përpiqet na pajtonte pavarësisht egos së gjithë secilit. Ariola? Unë do kisha vlerësuar. E shof të drejt, do më thënë, mbrojtjen e Semit ndaj kësaj gjëje,
edhe unë të njëjtën gjë do kisha bërë për shoqen time të ngushtë. Tani u mor vesh edhe Seme e Kandara të muhabet kanë shumë kohë që nuk po rrinë më afër njëri tjetrit se çka kanë qëndruar, dhe mendoj që Seme ka vazhduar dhe ka nisur lojën e vet tashmë këtu brenda. Semi që të afrohet me të gjithë dhe të socializohet me të gjithë, sepse gjithmonë Semi dhe unë që në fillim jemi parë si dyshe, grupe, klane, kuklus, klan, njerëz që bëjnë plane, strategjira, kështu gjërash. Që kjo s'ka ndodhur as atyre dhe shpjeguar situata, sepse unë kam qenë ai qafë. Dhe mua më bëhet qefi kur Semi i ri me Daxin, kur përqafohet me Daxin, sepse unë dua që Semi të jetë non-stop, mos të jetë fokusuar vetëm në një vend, por Semi të jetë në harmoni me gjithë, sepse kjo gjë më ndoshta se ndihmon dhe me gjendjen e saj emocionale. Okej. Okay. Donald, edhe një pyetje të fundit do të bëj edhe një herë, sa i lirë je ti brenda shtëpisë Big Brother me Semin aty brenda? Sa i lirë? Të thes 85%. Okej. Okay. Mirë, do të vi tani një moment tjetër, një zarë fizi. Një zarë fizi për dy banorë. Ju lutem, do të vi Meridiani dhe Antonella në dhomën e rrëfimit. Ja te kemi. Jemi ne nominuar. Atëherë, kam një komunikim për ju nga vllai i madh Antonella dhe Meridian. Po. Vllai i madh. Sigurohem që dëgjohem vetëm tek dhoma e rrëfimit, ëh, sepse nuk dua të dëgjoj banorët e tjerë, pasi vllai i madh dëshirojnë që ky të mbetet një sekret mes Antonellës, Meridianit dhe vllait i madh. Po. Big Brother ka vënë se keni thyer një nga rregullat kryesore të programit, duke dhënë informacione për mënyrën se si interpretohen ngjarjet jashtë shtëpisë Big Brother. Për këtë arsye, vllai i madh ka vendosur t'ju paralajmëroj se nuk do të mund ta bëni më këtë gjë në të kundërt do të përjashtoheni. Ky është paralajmërimi i fundit dhe për këtë do të merrni një dënim. Nuk do të keni të drejtë të përfitoni nga buxheti javor deri në njoftim të dytë. Këtë gjë duhet ta mbani të fshehtë nga banorët, mos tregoni se për çfarë jeni dënuar, por thjesht të tregoni që nuk do të keni buxhet derisa Big Brother t'ju njoftoj ndryshe. Ju lutem, çfarë do të thotë që kemi buxhet? Që s'do han? Do të thotë që nëse do hani, nëse ato do të jenë zemërgjër me ju dhe do t'ju japin nga buxheti i tyre. Ma vini sa bu. Do duhet ta fitoni. Okej, okay, mund të theni, mund t'ja tregoni dënimin, por pa treguar arsye. Unë tregoja si gjë se sekretet e tyre. Atë ne nuk duhet i themi që se për çfarë jeni dënuar. Po mund të tregoni dënimin. Ne nuk do kemi buxhet. Po. Dhe nga një njoftim të dytë. Dhe një njoftim të dytë. Po pse t'ja themi, fal? Po sigur mos t'ja themi fare. Po si, pastaj do vi buxheti, do duhet tregoni që ju nuk mundeni. Ja them Fifit veçmas. Okej, okay, sideni ju si e bëni, por ideja është që nuk do tregoni arsyen se pse. Okej. Okay. Okej. Okay. Mund të ktheheni. Kjo që s'plasim fare. Okej. Okay. Qesh. A ju dhim ti? Po. Po më në kështë të kshenim e morë vakshinë. Që në atë, no? Gjële jo s'plasim. S'ban me hola. Ishte një qka për një dhë. Mos e pasisht. Mos e nxit më fort. Jo, mos e nxit më fort. Ishte diçka për të filtruar mirë ne jotë. Juve ju kanë infiltru. Po mirë, kur të sikrit, kur të sandalë. Mos vjen më zëri. Tresu. Ju jeni të infiltru. Ju kusë e këtë rritur këta të rubonën. Sa gjithë se së kam. Të një më unë dirë, sa më rëndë, të ka me mëra krejtë kërë. Në të shërë, të shërë, të shërë, të shërë, të shërë, të shërë, të Shohim që po e komentojnë bashkë me banorët e tjerë Antonella dhe Meridiani dënimin që kanë marrë nga vllai i madh, ndërkohë që vetëm pas pak do të flasim për puthjen e parë të dhënë brenda shtëpisë së Big Brother. Qëndroni me ne ka publicitet. No,
Ja, të kemi së bashku drejt për së drejti në ekranin e Top Channel me Big Brother VIP. Do të flasim tani për putjen. Ai është diskutuar, ai është komentuar putjen e parë brenda ekipit të Big Brother. Në putje dhënë në orën 4 të mëngjesit në krevatin e Sarës. Pjen dhe Sara më në fund janë putur pas shumë debateve dhe diskutimeve se nuk ka ardhur thjesht kjo putje. Ju lutem mundsoni lidhjen me ta. Yje, jam sërish me ju. Do flasim pak tani për marrëdhënien e raportin mes Sarës dhe Pia, dukej konfuz në fillim, por dal nga dal si kur po qartësohen gjërat, ë? Si jeni ju tani? Në ku qëndroni? Si quheni? Çfarë ndjeni? Ne pikëspore qëndrojmë në shtëpi këtu. Okej. Jo, Albona është për një meni rasti që ditë shumë esnive. Unë e për vete, kër jo më hikëtë më rana, a dinë gjithë, kom shprejnë të eras përsorën, po prapo fulli për e njëfë si person. Veç kështu, kom shprejnë të e morë për asyshe një këtu vojzë atjera, edhe më ka buhe e pyta nga produksioni. Po me kalimin e kohës e kemi post një shkëndin, është ta muna me thonë, me zvete, jena pëlqyë në thojza, po thëmë, në fillim, dakshë nuk shalu të lemë qitë. Pas taj, ndodhe në ca gjëra këtë më brënda. Tani, sot që flasim, keni një pëlqim për njëri tjetrin, jeni duke njohur njëri tjetrin, ndjeni për njëri tjetrin. Arbana, ti me sinqert, nuk e... Jo, thjesht është ideja që duhet të qartësohem edhe unë dhe pijemi njëherë me njëri tjetërin, pastaj dhe t'i japim publikut një përgjigje cakt, apo thjesht duhet të... Po mirë, që ka, tani, sa gjëra janë shumë të qarta. Pyetja është, e pëlqeni njëri tjetërin? Ka diçka, kur... Unë, dhe me thënë, unë brënda... Jo, zdukëtën, nuk dukëtën... Jo. Flasë është i për parë, nuk ka lecet flasë i goca. Jo, goca, respekt për femrat. Nuk dukëtën po për njëherë, po ta zbërthej pak. Në fillim, realisht, e kam biseduar edhe me disa përbanorve këtu, mendoja që nuk kisha ndë një interes të matë për pijimin, për ta parë më shumë se shokë. Pas taj... Hyri Antonella edhe i dha drejtim situatës. Ajo ka që rejtë se atë që hithë të kunja edhe realisht... Oke, nuk me erdi mirë. Nuk kutove që u për e gjelozë, a? Unë nuk duhe që ta kufizoj pijemin për qëndruar me vajzat e tjera, apo t'i them që ti s'do kesh diçka me këta, apo ma të farë, absolutisht, se cili... e din vetë se qëfar do bëjë këtu, po realisht nuk me e rëdhi mirë. Tani ti me sinqerë. Po, nga ana tjetër, kisha thënë disa gjëra tjera dhe doja t'i përmbaje atyre, por i dhash pak gojës më shumë se ç'duhet, u shpreja pak keq, edhe, më falë njëse flasë pak si këshu, edhe, you know, edhe, e prisha pak ma betën, edhe... Shohim se qëfar ka ndodhur me Sara dhe me Pien dhe pastaj e diskutojmë bashkë, e shohim bashkë. Mesmi dhe pijemi, e kemi kuptu që nuk ka një kimi dhe me ndoj që t'ingelemi shokë. Super! Pijemi, pas e marova, unë të tha, Tarën nuk e shokë si femrën time. Po, po. Do bende që te këtë onë me pijemi në shokë. E kun kuptu që e shokë si mekë, që apë preta është të me bune? Hale me të tu mas të ja? Oke, regu. Nuk të në tëjmë as të ja, vëdhe. Oke. Nuk e shofi njëri tjetërën si shofë, po du më kemi ditë qka më shumë. Nuk dhe thoje këte që Sarën se shofë si femërën time? Ja, se kësha thunë. I ka, pijem lëratë. Parabina,
Kur unë e marrë një moshkull unë përqenë, unë e lujtë të vështirën. Ma të kënina pjemi shumë që një mirë, e shumë shumë, e du shumë, e respektoj shumë. E kënina të vështirën, a vëdin. Bëjë vështirën ty që ti go ka këtu në i super rrë dhe unë po të tregoj ty se për shumë. Ty për shumë të ty të e unë ja bëjë një gjonit vështirën, ta shtetë e ashtë të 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 Mos më nëse ku shpreh diçka më shumë. Në dhomë the, unë e bëj unë kur të kuptoj që një djal bën për mua, unë e bëj të vështirën. Po vdes pas spimit nuk e them dot. Them që nuk e kam qef, asta nuk e them dot. Që Sara e ka që pijenin. Pijemi Sara gjithashtu. Me të caktuar mendoj që është vënë në vështirësi sepse Fifi i bëri një pyetje. Çfarë mendimi ke për pijemin, si e shikon pijemin, si shok, si mashkull, të dashur, domethënë apo si thjesht si shok? Ajo u vënë në siklet. Do të kesh dëgjë me këtë çunë? Brenda. Do të kesh, jo këtë brenda këtë jashtë. O Fif nuk e di. Ama veç nuk duhen me doli refuzumi, se nuk është ashtu. Kështu, tu qëndron problemi me ty, se ti mendon se të kam refuzuar për ndonjë gjë. Unë as nuk thash që ti më propozove, as nuk thash që ti irë dhe mu afrove, më kape me zorë dhe të thash, o pijem, mos ma merë këtë gjë si kur unë kam refuzuar ty. Kur po bujnë shtu e lojnat, po the, pse s'pe put, po t'len, po t'len, mos u bëkshe po kom qef, se ja ki qef, ja s'ki qef. Absolutisht. Fajtimi është i mërzitur, sepse ka lënë që të tregoj që unë të pëlqej ty, po që mes ta kam parë Sara nuk është se ka bërë diçka më shumë. Po, mi pra unë jam shtri, po të sapë durët. Po se që i gotë, së ndaj, mos u bëkshe egoist. Kika që është ullë të nuk edhe nazve të qafë. Bravo. Kjo që kurse din dikur që apëdën, ne në Kosovë quajmë përzirje ndjenja. Po ti që vetin ta, ti që posha kësho. E blokosha kësho, shiko, në zori, dhe të gojnë, trap. Edhe full që edhe po e zdojnë. Së më rëthi mjë që vorin dhe gjëzit kohës me Antonelën. Aja nuk o bu kesh. Dje për Antonelën, unë e dhita po fa. Ta shqip që si e shqip të dje orë, do zëp. Me ditat për qëna e i zonën, do ta me dit. Sara preket kur Antonella i thot që ka pëjtimit, Antonella bën kastile për para agimet Sarës. Gjithsesi si për të qenë më të qartë edhe me banorët u dhe me publikun, ne të dy nuk do kemi asgjë këtu brenda. Po pse po më thuaj nuk duhet të mërzitesh kur si mërzit kur? Mirë pra, dhe nuk duhet ta humbim njëri tjetrin, nuk duhet ta humbim njëri tjetrin. Shumë kujdes te edhe ti tjetrit, mos i marrni emocionet që keni bërë. Jo, absolutisht shumë gabim. Jo, është rregull. Sfutom moment momentar. Vetëm mos e rraj vetën. Nëse ti thua ne s'kum pas çaf me put pjemi ti gabim. Se po rraj vetën. A është gabim ma gabim me rraj vetën me rrajtën e ty? Ti s'u bën mos thua. Thun, dhe ta kumë qikë mirë, një herë para nga imrej, po dhe një herë para nga imrej, të rritë në herë vishërje këta. Tani të shmenë du ma shmi, hajde koj, nuk një bë. Së pësha njëri, kamerë. Së pësha njëri, kamerë. Pikë pari, Ardana, të kjo klipi pas kam dalë të merë, si isha dhe pa tualetë, se bëmë thurë palestra të ditë. Po, e disha, mund të isha vesh dhe më bukur. Po, besoj pajtimi ti pëlqen një saj, apo jo pajtim? Se di. Se di. Nuk të pëlqen? Nuk po thëmë që në kumë pëlqen, po përderiso... Jo, pijemi më ka thënë diçka dhe... Po, vishë po du me full dhe po... Në fillim ja mora ke për të kesh, po kishë super drit. Unë e Arbona atu fjollë që i këmë thënë, i këmë thënë bozve primjev që i këmë po prej anës corës. Dhe me thënë, prej fillimit, prej që mi mrena, unë i këmë thënë te ki ndurë. Por unë e të respektoj edhe si shoqe, edhe nëse dhe ndiqka ma shumë, prapë këmë të respektu njëjtë. A përden që është shumë e natyrshme. Po, duke të kërsara po afrohet shumë më tepër, e? Po, ka njerë Arbonar, dëse janë e bunë pak masi që ti me në ishë ma mire dhe kur të shumë vunë, pa atër e jetë shumë vunë. Për menim tem. A shumë vunë? Për menim tem a shumë vunë. Pak të më për momentin unë që shtu njëna. A? Sorën e du shumë, respektoj shumë, po... A? Pak të në... Po, Arbana e kemi diskutuar. Po, vjenë është ta pak fështirë me thunë, po... Unë me sorën mrena nuk du me posra, për femën moshko dhe me kunë shift. E kemi diskutuar të ma vetë, dhe kur kemi... E kam, në mesen, e kam pjetër pjemen, më ka... E kuptoj shumë mirë, e kuptoj drejt, asë nuk dua të bëj atë... Okej, nëse janë pak njëse, unë nuk e kuptoj, asë shumë mirë dhe asë drejt realisht, pse? Sepse... Jo, pa pjemen dua të pjes, pse? A, okej. Po, Arbona, që e ka ma erët, apëtën, unë e kumë bërë shumë për sorën më rena dhe kretë gjithë banur të din, por nuk e kumë orët njëtën. Sa do pak, unë e kumë bërë apëlishën për shenë... Po, do shta ka patur nevoj që të të njoj pak më shumë? Po, edhe unë e kumë posë nevoj nështa, mos më afru që atë shumë që kemë më refuzu, më thoi që apë thëmë, më refuzu dhe në që atë mos. A ti, mos do shta për pëlqenë Antonella, vërtet? Jo, jo, ajë, zëtë më se bë, jo, shë.
Ma shumë se shoqem rana. Pra ti po thua që nuk do të kesh një lidhje me Sarën? Kush pëlqen do pijem? Po, më Sora më pëlqen. Se ula për Fabianin. Sara pëlqen. Se të kujton ka surrela që kishe qenë. Të pëlqen Sara, po nuk do të kesh një lidhje brenda. Po, për shkak veprimeve të Sorës. Apo frenon ndonjë vajzë tjetër brenda shtëpisë? Më fal? Po të frenon ndonjë vajzë tjetër brenda shtëpisë? Mos po frenon Dags? Jo, absolutisht jo. Jo? Jo, s'ka shans këtë aspekt. Okej, gjithsesi puthja është dhënë. Është dhënë në orët e para të mëngjesit dhe shikojmë bashkë se si kanë arritur deri aty Sara dhe Tia. Shumë së vazhdojme po mua. Mi pra, oke, nuk po thot njëri, nuk po thot njëri që ta vazhdoje ma, absolutisht. Po shumë me koni njëjtë mu me ty, në që shkum pas që me të putë nuk du mu. Oke, ndekull, oke. A për tenë, që shumë e natyrshme. A ju në dhe kërë këmë dorsht, dhe tërë të këmë putë tim ke putë njerë, që është anë i majtë thjesht në botë. A i madhu e mundësi që të nga ju të shihoni një darkë së bashkës, në dhomën e surpriza. Pijem dhe Sara. Pijem dhe Sara. Po du, do që të bësh pish, nuk po du. Më zhërë më së shtemi në bu. Dishka që zë... Oke. Ti, më të unë këmë shumë. O, PM, je dakord që t'ka im darë bërë? Jo, jo, jo. Je dakord, më PM-i në morët verë, sepse kishte një debat të nëzorë sot dhe unë do t'a respektojë. Nuk ma ke fajnë as ti, nuk ma ka fajnë as kushtë edhe për t'fi një person tjetër. Mund të më pëlqet dhe 1 milion herë më shumë se ty, unë prapë një të sila, dhe jam shumë sigur për t'i gjë. Donald, me ndonë që është shpeja kejsh sot? Me lidhje me PM-i, ha? Me ndonë që... Po që se do të flasë me mua, do të flasë të mua. Do atë të gjithë në kërë jote. Ti ke pëlqim dhe ati, po, apo jo? Që me thonë do më pëlqim të më shumë të rinë të më mua, të kalonë më gjëra bashkë, se sa me një gotë tjetër. Se ti një gjithë se ja kam sanë? Të në qërë kërëstori që duhet të thua që njeri u, si se ti një gjithë se ja ke thonë. Super i drejtë, super i pastë, edhe menimet që i e pike shumë, pike të forta, nuk e bon e jeri në i person këtu mund, di e kishë. Ti se ke thënë asë Po ti pëse s'ma ke thënë më parë? Po vish pak, pëse s'ma ke thënë te, bro? Ore, mi, po ti pëse jo? Pëse t'ku prit me thënë te, nashta? Ja poja ju, onë ty të kom dhënë për fillimet këtë në duar të eki. Sa për ju? Unë e kom kuptu që në bozë e prime dhe sojna, unë ato me që shumë që me me po. Po si kom thunë kërë, e kom lonë ato si kom thunë ashtaj ndërën me anën, po përdenë edhe tani mununa që ato me ushqy. Pa them me gjithë zemër nga personat më të mjë që mund kem jo. Që është e që ndonë të ty është përdi? Mos i ligjra të eki, në kuptonë, sepse është qënë shumë e mirë, po preka shumë. E ti? I ke vërsu ma pak që duhet. Jo, unë të vlerësoj shumë tjesh, ka bimi im është dhe i ti shumë mirë që. Unë kam ditë me ta shpret dhe nuk kam vë një loj muri vetestime këtu brënd. Ti jep 100, ti jep 20, ti jep 200, ti jep 10, që anë, fëmi nuk jep vëllohë. Po flasë shuta një apur, nuk është se kam aje shumë eksperienca, ose në njerë nuk di se si, jo se nuk di se si të cilën, po si kur se e për përshë. Po së me bukë, së me bukë është film komplet. Po thune, ku më poshë mundu me me të shokë, se ku më bo shumë për ty, ti s'ke bukë kërshë për mu. Unë është ashtu e shë, ja, je, ja, nuk i, ja, vëllin. Jo, po flasë me pim. Unë të ti them të gjëra të lutam, për be, për këtë natë, po një nga rësysë pëse nuk doja që të kjo gjëja jonë të bënte shumë e madhe është sepse nuk doja që këtu o dhe jashtë kujtoa që unë po përdor ty për lojë. Me dhe dhja të vetë. Me dhe dhja të vetë. Arbana e dëgjove fjallën në fundit të pjemit? Qëfar tha? O zotë që më bërë. E dëgjove, apo nuk e kuptova sonte deklaratën e tia, akoma nuk e kuptoj. Da udhim në pishin. Jo, akoma nuk arritë a kuptoj. Arbana, da s'pjegoj dhe në pak, se... Përshataj nga bashkë, kjo kur s'mon me full folion e. Po, ma shpjegoj dhe. Pjemi si person, është pak i fështirë, është shumë vërtet që është pak i fështirë, se do në kom shumë probleme me të, se është njëri prekshëm, kom tepër shumë probleme me të, po nëse një njëri e donë,
besoj që do të më akceptoj edhe gjona që mund të më pas, ndoshta defekte të leta, që nuk janë kumë di co, se realisht na këtë dim për shembull pijemi çfarë njëri, çfarë shpirtit njëri ka. Edhe është një tip që nëse thot një sen ose nëse preket bëj një sen, nuk mund të më shëruaj shumë lehtë, nuk mund të më shëruaj me një fal, me një asim, me një gotuj ose me një tost. E kuptoj Arbër, po nga ana tjetër për jo për të dalë ndoshta në mbrojtje sa se nuk ka nevojë për gjithsesi si vajzë, si grua. Un e kuptoj edhe jam me të dhe jam shumë e ndjeshme tani, sepse ajo është gjithashtu përpara miliona shikuesve, është vetëm 25 vjeç, jeton në Shqipëri ku gjykohet shumë, ku ka dy prindër gjithashtu që e shohin dhe duhet ta kuptojmë edhe situatën e saj që nuk është fort e lehtë që futet dikush që ti nuk e njeh në shtëpinë Big Brother, thotë të pëlqen dhe të marrë përgjigjen për një herë. Domethënë duhet ta kuptojmë pak edhe konfuzionin e Sarës, edhe sa më e pas ka mbajtur pijemin var, sa ditë, sa minuta që na që ka mërzitur kaj shumë. Albana, të të këmë diçka? Po. Unë kuptoj pijemin shumë mirë dhe nëse pijemi është... Në, se kuptoj? Nëse... Unë e kuptoj për faktin sepse nëse ai është mërzit me mua dhe ja plotësisht drejt është vetëm për faktin se si u shpreja unë atë ditë në sy të gjithë banorëve dhe në sy të gjithë atyre që na ndjekin që ne të dy nuk do kemi asgjë me njëri tjetrin, ne do jemi vetëm shok. Ai është prek, sepse në këtë shtëpi mendoj që është banori që më ka nit shumë afër, më ka dhënë shumë këshilla. Un po e them edhe këtu publikisht, një ditë kam dashur të dal fare nga loja, sepse nuk jam ndier mirë këtu për shumë arsye, jo për pijemin, po në përgjithësi. Ai ka qenë i vetmi që ka ardhur dhe më ka thënë që ti nuk ke pse të prishësh këta nga në Kosovë i thonë disponimin tënd ose vibe-in tënd, pse një apo dy... E kuptoj, Sarë, po si për ndihesh tani që ai thotë që unë s'do kem kur asgjë me ty brenda shtëpisë Big Brother? Jo, unë e kuptoj shumë mirë, nëse është e shkruar mos ndodhi këtu, mbas është e shkruar të ndodhi jashtë. Po të vjen keq? E rëndësishme për mua, ta them me shumë sinqeritet, është që unë me këtë personin këtu të shkojmë sa më mirë dhe nuk dua ta shoh asnjëherë larg vetes time këtu brenda shtëpisë. Dua që gjatë gjithë kohës flasim me njëri tjetrin, përqafohemi, kështu që të kemi sigurt. Po, sa i përket pjesës lidhjes apo gjërave tjera, Ima, dhe mos u lidhni, po thjesht nuk e kuptoj sepse duhet të vendosni barriera njëri tjetrit. Këtë nuk arrita kuptoj. Më motë. Do shtoj me kundrën, po për momentin jam. Po shpo du mu bu realis, shpo du... Do shta ndronë dhe sa të vi një qunë brënda shtëpise dhe ashtu si ty Antonella të rëndisë. Se bi ato e dhe veçsora. Banorët e tjerë qëfar mendojnë tani që ma shojnë këtë puthje në ekran? A mund glasë. Po, semi. Unë jam Kupidi, nuk ka mundësi. Jo, Kupidi është Donaldi, semi. Me gjithë respektin, Kupidi në këtë histori është vetëm Donaldi. Jo, e kam fjallën kështu që në përgjithësi, kur shof njërës që të lumëtur, të dashuruar, vdes nga qefi, pasha të puthën aty, do vetëm qaja, kështu se ku përshifja në i romansë. Okej. Fifi, që me ndonë për puthje? Më mendoj që Kupidi prej fillimit kom qenë onë, po biolog shtafetën njerëzve zakonisht, se e pëtha vetë që onë e kom pëjtë Sarën për qaj raportin e asaj. Po, Fifi, mos gaboj ti ke qenë gjithashtu ajo që ke thënë që nuk ka kimie. Më lërë të them. Kam thonë prej fillimit që ka diqka, rrugës e kom kuptu edhe në basë cilës Sarës më ka bindë në ashta, pavarësisht që sytë e saj kanë thonë diçka tjetër, ajo më ka bindë që s'ka aty kur gjë dhe s'do kjeta si gjë, edhe absolutisht dua ta shoh ç'a do ndodhe. Po, unë jam... Ti je çfarë? Ti je që do ndodhë apo nuk do ndodhë diçka? Unë jam që nuk e di ç'a do ndodhë, sepse realisht nuk po kuptoj, a jam të folë bre Angel, pse e ki këtë gjë, këtë mani me ndërhy? Ku marova? Mendova që e le me ashtë. Po jo, po gjithë e ki, vazhdo të lutëm, hajde, se ti je gazetare dhe ti fletë bukur. Mëse këthim të në të dyja, jo thjesht desha të thoja që Sara harrujt të thoshte shikimin që ajo ka patur ditën e parë kur ka parë pijemin, video në pijemin dhe pijemin live dhe aji shikim është një shikim prej një dashurie me shikim parë. Okej, po thjesht doja të pyesja Fifin, sepse Fifi duke që kur nuk e ka pritur mirë puthjen dhe të shojmë në këtë klip dhe e komentojmë.
Mas ati gjesti që bërë e prëmë, nuk më vjenë më për të qeshur. Që gjesti bërë e prëmë? Po bërë ati që jam ka bu prëmë. E kërë më shku me flejtë, që ke zonja që është të, më falë të njusha. Më ka putë në buze, vlatë. Oh. Dhe në që se e kam bërë, pëse duhet e thush fifes do të tjerve? A është një gjë mes ne të dyve? Jo. Po. Jo. Ne supozum. Që të shkoj mes ne të dyve, më kështu më vishmu, hej, më falu në lëbos, së në kove, së kina ka lutë, shë vetëm si shë. E jo para ketë miletit aty. Po, ka du që falu e, sa me bu këtë lirë në musë, e në musë më përqen ke loja, shumë e shajtë në kështë një. Nëse të regoj diçka, të regoj për respekt. E këni bu një loj shumë të keqe. Për mua është shumë e rëndë. Keq ku mujtë mundi unë e për ty edhe për pajtimin dy ditë. Pet dje u përlajtëm krejt për juve dyve edhe ti më shku më asnejnë dorkë edhe me për. Kush u zi dje për mu? Unë lidhje se ka me 14 banorët, ka me pijemen, që shkaj që. Të kom pysë si motërën të emë, se a e djali është vlau jam. Po. Edhe ti më ke thonë në sy mu, s'ka kur gjatë. Edhe ma ke thonë edhe dje, që tu të kuzhinat. Po. Edhe ti mas 5 orëve, 6 orëve përshkëm për putë, like, a bëden, po mdo kështë shumë dëmatike, shumë e pas sigurët. Është emocioni pastër, dhe ti të versë ta përshpis, po se pëj pizla, se nuk e nga as kushi që ta përshpis. Ja, dhe unë nuk kam se ta diskutoj këtë gjë asë me ty, asë me asë një, sepse... Asë ki, bashdo të lutëm me mu jo, me diskutamon. Jo. Zeme, e kom shumë probleme ma fru inteligencën. Më ka shgëmju shumë. Edhe ati që apëm vjen kja që mas shumë të, që shoku jam, realisht e ka qef, këtë gocë. Nëse ka një gjë, mos mu përfshini një dhe me pijeme, nëse mirë një kaq personale, këtë nëse një e kam zënë, unë me vërtet nuk unë të kemë gjëmate, dhe nëse e kam këzimë më rapa, janë dhijat e mija vla. Ti se pijeme që ti po bon loj, ti po si dhe shkeq me ne, jo, nuk më bëja si loj loj. Gjera të vajza do të preket para syve, do të ajo ka nevoj shfryt të qajpë, se qajpë, provë, provë, loje, lëmë aty shfryt, shfryt, jepi, jepi, si kusht qenë. Unë pijemi të kam zonë para disa ditë, shtu unë do të dalim nga këtu, sepse nuk në dije mirë në rast nga ju, të kam zonë dhe ty atë natë, nuk në dije mirë, nuk e të vitë shumë me një nume dhe kaj. A je ka të më nëzirë, ka që shkoha pura? Jo, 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 shtjet shumë. A për dine, po vipit ashtë ta ke keshë interpretaj edhe murë, jo po rrënë, jo po po najgore, po në që jam marë për bozë. Se një që një më dhe vjetë edhe di që jam e nëm Fife, sa fije për pe e di që jam e nëm. Fifi shkruan shumë bukur, këndon shumë bukur, shpeshe shprehet shumë keqë. Gjdo në ti që i thu Fifit në u budhëm dje, mu t'ja thuj asë njëre, nuk kam se da di asë një. Po t'alë është të më thot Fifi mu, ti po më thynë mu inteligencën, se njërë thuj që nuk e ke dasht të person t'a një thuj që e dosh. Po t'i se t'ja t'ja shpegacion Fifi, që t'ja shpegacion asë dukur, asë Fifi, asë neve, fare. Kolera inteligencë muave, edhe na dyja nuk sqaromi edhe vin kët avokat apo këtu, edhe dalin kundër dikujt tjetër. Edhe ma akuzon që jam të bull dëm asaj çike se ç'ka problem u dal për kur jam në shtëpi që jam këtu, më u bën njerëz me presion psikologjik edhe më nisum të ngry. Edhe mënyra shoqërore e ka një kufi, po nuk mund të ndërhysh në çdo lloj gjëje. Se të ka fol me arrogancë, thuj më ka fol me arrogancë. Po se tu të vllaç, ka fol keq se vllaç, më duhet të di. Ka fol keq. Të mësot mu se un e shoh në prime që ju të dy më vërtet jeni puth. Unë do kapem shumë keq me ju. Qa po të duhe? Qa po të duhe? E që dhe ti me dhe ti dhe me rikjanë? Jo, e ka në të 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 kam të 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 kam të një ofi të kam të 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 gjënë, dhe një të të ke. Për gotë për të të dashë më së tasë, do kapem me ty. Sepse isha personi që ku ishim jashtë tashë. Para se të na mbushësh mendin neve, mbushësh mendin vetes njëherë. Mirë, Meridian, do të bësh për një. Dhe thash, okay. Mos vë një mur kur ti ke një ndjesi dhe shikoja. Dhe thash, për murin, nëse vet le një bir, që ai çuni mos dihet okay. Keq. Dhe të shohësh ti mirë që vure murin, vure dhe savan dhe pastaj okay. Do të rrezosh murin. Pyetja ime është për ty Meridian, duke qenë se ne jemi dhe jashtë. Po pikërisht pse ti do unë pse mora, një sekond lutem, pse ti që nga muhabeti im ndjeshëm nuk më flet më mua? Jo, të ka, sepse un pres. Duke... Jo, pse? Më thë ku preke ti nga i gjithë mape? Ja këta për themun, sepse ti nuk ke nevoj për avokat. Po. Dhe unë kur flasë me Sarë, nga konfidenca që kemi besoj që përgjirë në e du nga ty dhe jo nga tjere. Kur nuk të dashën përgjirë? Ndërhyn gjithë, ka ndërhyn gjithë dhe nuk lanë të flasën me ty. Dhe nga i moment unë është futa, jo. Pra shko sa ti nuk mi e mundësi që unë diskutoj me ty dhe flet me tjere. Atër, Donald, se kemi pak konfidencë, unë është futa, nuk kam si urdo. Meridian, të lutem, po. Mund të flasim pak për situatën që pam në klip, dhe doja të flisja ju lutem me Fifin, me Sarën, me PM, me Angel, gjithashtu. Fifi, qëfar të bezdisi, qëfar të mërziti? Unë realisht e dashuroj dashurin.
edhe kur dy njerëz dojnë më bo bashk, unë vdes marrëj, e kam ëndër me pa njerëz dashurun për rreth. Dhe këtë gjën, sjelljen e Sarës, në këtë gjë, unë e kam pa shumë weird, edhe më ka shqetësu shumë si gjë, pastaj këta kur erdhen më a thonë, më dukë sikur janë të lujtë me mu, sikur dojnë më ngacmu, edhe nisa me më të ngacmume, kjo e hini mua bitit seriosisht, unë i thash, jetu ma fy inteligjensës, sepse ishin edhe shumë gjërat të tira që u thanë për para se fyris inteligjensës. Pra realisht, nuk e kuptoj qëfar të ka bezdisur, realisht. Nashta që është talë Sara me ndjenjat e pajtimit, që është shoku jam? Është talur? Une e kom pak shumë. Një ditë po, një ditë jo, një ditë këto, një ditë atë, një ditë po hecë, një ditë po vijë, një ditë po kësejna, një ditë po... Për mu, unë e po flasë qëndrimin ta, më? Po, po, absolutisht, se cilë ka vendimin e vetë. Edhe, Donald, unë e jam nashta kërkushe, po unë jam shoqja atina edhe unë e kom drejt me dhoni mendim, nëse unë e shot diqka. Po, tjetër, unë se kisa të ajerë fi, unë se kam pas vetëm... Gjithë mund delë, kështë të që asë. FIF nuk ishte vetëm për ty, po ishte edhe për Meridiani, sepse të gjithë ishin urë dhe si analist, po filloni të flisnin për, sikur po komentonin telenovela. Dolja e telenovela që ne mendonim. Jo, nuk mu po qefi. Nuk po qefi që ata ishin bashkë. Kur ajo po preke aty ti i thoi lërë të shfry dhe rinjë e shikoj dhe... Po, se shfra po thoi aty dhe një sekund latë. Jo, mun aty ke banaku ku po qanë... Jo, aty, aty, laku kemi qenë aty ashtë. Dhe më ke thënë mua se do ti më shumë se mua këtë. Po, po, mos me ndonjë. Se do të dash dhe tila deklarata. Ti do bësh avokatin dhe ka jo, dhe te kjo këtë gjitha. Jo, jo, jo. Nëse Donaldi, i dhe njerë, nëse aty... Nëse ajo gjeja dhe ajo vajzë aty, e tha të shmendo dhe ishte falmeja, sepse unë diskutova dhe ajo më kërkoj me ndi mua. Qikur ka marrë, kam thonë, nuk e di se sa ndrojtë është... Avokat, vlajim, vlajim, inderua, inderua. Ajo më kërkoj me ndi mua, vla. Dhe unë i thash mendimin tim, dhe në basë mendimin tim, ajo vajza ka për t'i qka. Dhe për atë gjërë që bërin, do shta unë dijem në fajt, dhe realisht dijem në fajt, sepse i thash, bëj qëfar të ndihesh ti. E kupton, këtë gjërë? Po, bra, po s'ka të bëj fare me atë kush e do, kush të do, sa të bërnoj. E kupton, bra, bra. Pajtim, më fa një sekund, pajtim, Sara, me ndonë që është talur me ndjenjat e tua? Jo, jo, po, ja ku njështë mja kuptu karakterin ma vunë, se Sara është tepi ndrojtër. Nuk e kom një oftë rrëllë e shabonë. Se njësëm nga jo që thotë Fifi. Kjo ishtë Arbana që unë dhe ndimë e shabonë. Po tash se cëli kome, një me të veta, mundet me full, abëdën, se cëli me në nënë shë jamash këndër Fifi, që është thjesht me njëmi vetë. Në momentin që po i suleshin Sarës që si ti e ke qef, edhe delë thua që e kam shok, pëse se pranon, u përpoqa... Nuk është ishte të u diskutu fare kjo gjëja, nuk e dija e ka vidjen adhe njëherë, ose a pëdën me tari këthy dhe një... Të lutëm Arbana, mund në shmedhi këthy dhe një vidjen? U përpoqa të vijem në vëndin e Sarës, edhe me ndova që do kisha dashru që mashkulli që kisha përbal të ishte më i vendosur, edhe të shuaj ato pa qarësit ke vetja, dhe ndoshta më vëndi thëja, oke, nuk duat jemi shok, sepse unë vërtet ndjej për ty, dhe kure kam fol me Sarën, i kam thënë, bëje si e ndjen, që se ndjesh e pasigurt, mos u hidhë, në që se ndjesh e sigurt, hidhë, sepse e më ka thënë që kam një gjë brënda vetës, që nuk po dalë do të ka jo që ndjej. Dhe unë e kam parë që ditën e parë që Sara ka përqyri për imi, sepse e shite dhe i shkëllqenin sytë. Përsa i përket situatës asaj dite, asë nuk me intereson fare se qëfar pytje po i bënin. A ka ndo një person tjetër brënda shtëpi si me ndonë që Sara po luan me ndjenjat e pjemit? Absolutisht. Asë njëse ka mundura këtë Arbana, thjeshtë Sara është duke njofën si natyru, në disë që është shumë ndrojtur. Dhe është pak edhe kompleks, nuk ka fajtë, më thënë. Meridian, Fifi sa po tha që e ka mënduar këtë gjë? Mos e një asë njëse ka mënduar. Qka, edhe njërë? Që për duhet? Sa po e the që ke mënduar që ajo po lua me ndjenjat e pjemit? Për diri sa ajo nuk është e sigur në ato që a dënë, of course. Këtë diskutimeve edhe po, jo, jo, po, unë jam seriosisht i në konfuzion total. Mendoj thjesht vetëm një gjë që Cupido i rrotullohet se shpije, po harku në galën shpi. Nuk ka dashuri? Jo. Balina? Kurse unë mendoj që kjo është gjë më pak e rëndësishme për diskutuar. Ka dashuri, s'ka dashuri, dhe në fund ditës dashuria... Ndo njëherë lindë me njëherë me shikim parë, ndo njëherë nuk lindë ashtu dhe nuk në ta kom farë ta diskutojmë dhe asë kemi për ta kuptuar në njëherë. Edhe nëse, nuk ka nësi edhe nëse është një lojë me së dyve, përsa kohë që janë dy të rritur, të cilët në konsensus të plot, pa lënduar dhe pa cënuar njëri tjetrin, kanë vendosur
qoftë edhe të bëjnë një lojë bashkë dhe të lidhen bashkë për lojë, janë totalisht në të drejtën e tyre dhe nuk shoh se pse të tjerë njerëz duhet të ndërhyjnë në këtë gjë. Në fund të ditës asnjëri s'po gënjen, gjithkanë hyrë për lojë aty. Në qoftë se ka lindur një ndjenjë ose do lindi një ndjenjë, mirë se të vijë është shumë e bukur, të gjitheve na pëlqen. Mua nuk më duket në fakt që Sara po luan me ndjenjat e fajtimit, nuk e shoh fare kështu, madje me thënë të drejtën, kur pas sjellën gjithë reagimin e Fifit, dua të themu çudita, po do isha çudit që se do kisha papër herë të parë. Malina, unë isha shumë e qetë, isha të butë. Sjellja jote, reagimi yt Fifi është deja vu. Është i përsëritur, dhe i përsëritur, dhe i përsëritur, gjë që mua më bën të mendoj se ti më shumë se sa të dashurosh dashurinë, ti dashuron vëmendjen ndaj vetes tënde. Dhe ajo që unë mendova në momentin kur kam parë që ke atë reagim ndaj një lidhje të mundshme mes të dyve, është fakti që ty ndoshta po të humb një pjesë e vëmendjes që ishte jotja, që mendoje se ishte jotja. Dhe mbi të gjitha, Fifi, të humbi vëmendja, s'të humbi vëmendja. Zemra, po m'vjen shumë keq që e ke këtë mendim për mua. Realisht mua nuk po duhet të fare, nuk po them çfarë mendimi kam për ty, un po them çfarë shikoj dhe si e komentoj atë që atë si ajo si dhe nuk ishte normale, Fifi. Zero më duhet kjo lloj vëmendje, edhe nëse realisht mendon se mua më duhet kjo lloj vëmendje, un automatikisht në këtë moment lej shtëpinë. Automatikisht në këtë moment lej shtëpinë. Po më akuzon shumë rënd dhe po më vjen shumë keq për këtë akuzë që e bën ndaj mie. Mua nuk më duhet fare të ndërhyj në një marrëdhënie të kujt tjetër për mëmendje. Po ke ndërhyr Fifi. Po më vjen. Ke ndërhyr. Arbana ka nevojë të reagimi yt, reagimi yt ndaj dy njerëzve të rritur që puthen, që vendosin në mënyrë asnjëri nuk dënoi tjetrin. Të puthen. Reagimi yt është jo normal. Arbana duat ta lësh shtëpinë. Respondiet mirë. Është një debat i fortë, të cilin me sa duket e ka përjetuar keq. Paloma, çfarë mendon? Në fakt doja t'i flisja diçka sepse ishte vetë Fifi që më vjen shumë keq kur e shikoj ashtu, që nuk donte të ndërhynim në historinë e saj të dashurisë. Dhe doja t'i jepja vetëm një këshill që mos përfshihesh fare, t'i la të dy njerëz dashurohen, mos dashurohen, është zgjedhja e tyre në fund ditës, ashtu sikur se vetë gjithë e lan Fifin për të marrë vendimin e saj. Nuk doja ta shikoja ashtu, sepse unë vërtet e kam shumë për zemër, i ka dalë pak loja jashtë duarve, dhe nuk dua absolutisht një artiste kaq të mirë që do kaq shumë publiku të... E ka përjetuar keq Fifi, të koment, do kemi vërtet të kemi njërë pas pak. Jemi së bashku drejtë për së drejti në ekranin e Top Channel me Big Brother Beef, reality show që kam bërthyrë dhe bërë vetë të gjithë qytetarët cilët po shohin për herë të parë në një Big Brother në Shqipëri, një konkurent, një konkurente në këtë rast Fifi, e cila ndjehet keq pas një debati, pas një diskutimi që nuk ishte as agresiv, as me tone të ashpra, as i rrezikshëm. Por Fifi është ndjerë keq, e keni parë, tani është mirë. Është qetësuar, ne do të lidhemi me shtëpinë, ku unë do kisha preferuar nëse ajo është mirë dhe në gjendje, ta pyesja nëse mundet apo jo të vazhdoj të qëndroj në shtëpinë e Big Brother, natyrisht pranë shtëpisë janë gjithë ekipi mjekësor, që është 24 orë në 24 pranë banorve, janë psikologët, gjithashtu 24 orë në 24 pranë banorve, sa herë ato kanë nevoj, vetëm se do të më duhet të pyes Fifin dhe të shoh se si ajo është. Të doja, ju lutëm fillimisht të më mundësoni një lidhje me domnën Dënjes ku janë, besoj një pjesë e banorve, po, duke në ndjekur, ju lutëm mundësoni lidhjen. Atëherë, jam sërish me ju, e shoh që jeni të gjithë të shqetësuar, jemi edhe ne gjithashtu të gjithë shqetësuar, sepse të shohësh që njëri për jush nuk ndjehet mirë, dhe ka atë reagim të transmitim direkt, është absolutisht e vështirë për të gjithë, edhe për publikun që apasionohet pas jush. Shofifin që është për momentin në dhomën e gjumit edhe të rrjë.
lirë, janë disa prej banorëve me të dhe po e qetësojnë. Më vjen keqë, më vjen keqë jeni të rënditur, realisht, më vjen keqë këtë gjë ndodhin, por është gjithashtu reality, është jetë reale. Njerëz të ndryshëm reagojnë ndaj situatave të ndryshme në mënyra të ndryshme. Mos u ndjeni fajtor absolutisht për këtë situatë. Nuk është absolutisht faji i askujt, janë gjëra që ndodhin, e rëndësishme është që ajo është mirë, dakord Sara, se po shikoj që po përlotesh edhe po qan. Jo, u trem, u trem. Bana, jo, realisht u trema shumë dhe mos u trem. Mos u trem. Ajo është shumë mirë. E di që është shumë mirë, po e gjithë kjo Gjot si fajtore Sara dhe. E di që prandaj po e them që mos mos të ndihet absolutisht asnjëri si fajtore, as Sara mos jetë si fajtore, as Barina mos jetë si fajtore. Ktu absolutisht nuk ka asnjë faj askush. Jemi qenë njerëzore, të gjithë jemi njerëz. Të gjithë kemi limitet tona, ndoshta Fifi ka limitet e saja, që nuk janë as të mia, as Balinës, as Sarës, as Kledit, as Palomës, as Arditit, duhet të respektojmë limitet e gjithë secilit, vetëm se kjo është një lojë dhe tu duhet të jenë të gjithë të barabartë, dhe në momentin që për njërin prej jush bëhet e vështirë, e papërballueshme, është për të mirën tuaj fillestare, që për shëndetin tuaj mendor, shpirtëror, fizik, të vendosni nëse dëshironi të vazhdoni apo jo, dhe pastaj, natyrisht, për shembullin dhe të mirën edhe të gjithë atyre që ju ndjekin, çfarë mendon Ariol? Arbana, është hera dy që unë jam prezent kur ndodhë kjo gjë dhe më po ndihem keq. Ilir? S'kam fjalë. Mirë. Shiko, se po flasim për një njerëz që përjetoi një moment po, emocional, jo, edhe e ka marrë veten. Nuk dua as ta komentoj, as nga erdhi, as se si është. Shumë e thjeshtë. Meridian? Janë gjëra emocionale para që ndodhin. Fifi është mirë tani, domthonë, është natyra ndoshta e njeriu që është shumë emocional dhe i merr shumë për zemër gjërat që shkon deri këtu. Okej. Okay. Por në një gjykim pak më të ftohtë, se unë e kuptoj që ju jeni më të prekër sepse shikoni, jeni aty brenda dhe jeni me të. Ishte një diskutim normal apo jo? Po, Arbana patjetër. Balina po të thonte diçka si kemi menduar edhe dikush për ne, se ishte një bisedë shumë e thjeshtë, kishte arsye se Fifi ta merrte kaq keq. Pse pastaj mendoj si ajo ka jetuar vetë këtë gjonën me granitin, edhe sigurisht ishte akoma më shumë e prekët na ke momenti, se po e ke kaluar vetë, e din që do me thanë, ku dikush të rinat të afër, atëherë çfarë bëre, puthe se puthe, edhe... Arbana, po me idea. Se cili nga ne ka mendimin e ti, ashtu se dhe Balina ka mendimin e vetë, neve thjesht në ngellet të respektoj mendimin çdo kujtë, na pëlqen apo s'na pëlqen, neve është mendimi dikujt, ashtu siç na pëlqen neve që të dëgjohet mendimi jon, pavarësisht pastaj e marrim apo se marrim ne, si të mirëqen atë mendim, ai është në dorën tonë. Unë nuk besoj se mund të ndikojm shumë me mendimin dikujt. Po, të kushtoson ti ta thuash mendimin tënd, se unë në asnjë moment nuk dua që asa gocës të ndodhi më kjo gjë. Patjetër. Si the, Angel? Absolutisht, unë nëse do e dija që ndodh kjo gjë, unë do kisha thënë asnjë nga fjalët që i kam thënë ndonjëherë. E di, po kjo gjithashtu. Edhe kur nuk ka folur Balina. E di, po gjithashtu kjo gjendje, le të flasim pak për këtë gjë. Kjo gjendje kushtozon. Kjo gjendje kushtozon lojën e të gjithëve, dhe ndoshta nuk është as e drejtë që juve t'ju kushtozohet loja pikërisht sepse një person në një moment të caktuar realisht ndjehet keq. Kështu që sa e drejtë është që të tolerohet. Ndoshta duhet pyetur Fifi që në këtë moment, pas shumë tolerancave që ju vetë si banor keni zgjedhur t'ia bëni asaj, sepse Angel t'i ka ardhur vonë atë shtëpi, po shumë kohë më përpara, besoj që e ke parë dhe e ke ndjerë dhe e ke dëgjuar nga banorët e tjerë që shumë kanë zgjedhur të mos përballen, mos ta mërzisin Fifin, ta mbajnë pak mirë Fifin, që të mos mërzitet Fifi. Sa e drejtë është kjo për banorët e tjerë? Kjo nuk është e drejtë sepse ne kemi hyrë në një lojë dhe besoj e kemi menduar mirë para se tym nëse e përballojmë dot apo jo. Dhe
bilemi pak më parë me Ariolën, po thonim që mund kemi pat dhe ne tjerët situata dhe atake paniku, po dikush është më i fort dhe nuk thot as një fjalë, preferon të shtrihet dhe të thot jam mirë. Dikush tjetër, pastaj duhet t'i ruash se mos e dëmton më shumë ose mos e bën më keq. Dhe kjo realisht të kushtëzon sepse në asnjë moment nuk do t'i bësh keq askujt dhe nuk është qëllimisht e bëra keq, po këtu është një lojë, kështu nuk di çfarë të them, domethënë sepse edhe dje pikërisht edhe unë edhe Monika domethënë jemi mërzitur për këtë gjë se nuk donim që Semi të përsëritë një gjë e dytë. Monika, Arbana, ne kemi qenë edhe herë të tjera në këtë situatë, edhe atëherë ndoshta neve, sidomos unë, u gjykova keq për këtë gjë dhe më vonë me Semin, kur mora vesh dhe për Semin, sigurisht kam qenë njeriu që kam debatuar më gjatë me të dyja. Dhe në një farë mënyre u penalizova për këtë histori, por mendoj që emocionet, të gjitha gjërat, unë dua që Fifi të jetë, të bëja të përballjen e vetë. Nuk kemi pse Fifi të iki, sepse në fund të fundit nuk do ishte e bukur për neve që të ipnim ose të thonim diçka, ashtu si Semi që mendon të bëj një sfidë për veten e vetë, edhe Fifi duhet të bëj një sfidë për me veten e vetë. Ne duhet jemi të kujdesshëm. Atë që unë pak më para, atë doja të bëja dhe më parë. Do të thënë të dim të mbajmë ekuilibra dhe të dim... Kjo i rasti Balinës nuk ishte me të ditë të jo, nuk mbajt... e thash për Balinën. Kjo ishte diçka normale. Nuk përmënda Balinën. Jo, nuk përmënda Balinën. Po themi që... Po themi që tashtu po pyesim se sa e drejtë është ka shi gjithë banorve të tjerë, gjithë kjo kujdes që duhet të reguar nga kjo moment se e në vazhdim. Se mos të një pjesë të humanizmi tonë dhe të kujdesemi... Ardit, kam Arditin këtu që gjithashtu e ka parë, Ardit. Shiko, të gjithë ne banorët e kemi parë dhe unë e kam ndjerë këtë situatë dhe jashtë Big Brotherit dhe brenda Big Brotherit dhe madje i kam dhënë këshilla ditën e tretë kur ka ndodhur disa nga banorët dhe besoj që i mbajnë mend. Ajo që unë do thoja, pa dashur fare të hyj tek gjendja emocionale e Fifit, e kuptoj, unë mërzita vetë dhe di shumë mirë që ndodh edhe i ka ndodhur më parë. Por ajo që mendoj është që po kufizohen banorët për të qenë të mirë, nuk po flasin. Tani, unë di rastin e Ariolës për shembull, që Ariola ka patur një nganetë të aritmi dhe ka ardhur ambulanca, pa nuk e ka bërë të madhe. Pra, në qoftë se të gjithë nga ne do shprehni një pak enerjsi apo gjendje shëndetësore jo të mirë që do ndikonte apo kufizonte banorët e tjerë, mendoj që loja nuk ka kuptim. Dhe në qoftë se le të themi Balina sonte sapo dha një koment ose Angeli ndodhi që të çonte një situatë të tillë, çfarë duhet bëjmë? Duhet i ndalojmë komentet. Mendoj që nuk është fair, nuk është drejt për banorët. Unë kam dalë nga shtëpia dhe nuk më prek, por mendoj që për shëndetin e Fifit, në qoftë se ja duan të mirën të gjithë, unë i pari, do thoya që është më e drejtë për atë që realisht të kujdese për shëndetin e saj, ndoshta duke e lënë lojën deri në këtë lloj pike, sepse duket që po agravohet më keq situata. Paloma, nëse unë kam dhe një sekond, të flas vetëm një për Monikën. Monika, të lutem. Jo, një sekond se e kam me Monikën. Okej. Okay. Atëre se pastaj më ikën nga mendja. Monika, ti ke qenë, mendoj që duhet të shprehesh më lirshëm dhe ta thuash drejt për drejt atë mendimin tënd të dikurshëm që ishe e parë në atë shtëpi që thoje njerëzit me ngarkesa emocionale nuk mund të jenë atë shtëpi sepse ne nuk dimë këtë luajmë. Kështu që duhet të jesh aty mendimi dhe të qëndrosh deri në fund asaj gjë që ti ke thënë. Nuk ke pse të mbështesësh njërin dhe tjetrin. Ti ke dalë vetëm do të luash e vetmi si secili aty. Do japësh mendimin e vet, mendimin tënd, kushdo që ka ngarkesë emocionale ka përgjegjësinë e vet. E dashur Paloma, unë e kam thënë, edhe e kam thënë në disa herë kam shprehur këtë edhe në dhomën e rrëfimit. Dhe unë dua të vazhdoj që të dyja gocat i kemi këtu pranë, sepse kjo është edhe një pjesë e... Po falë, mund të them diçka? Po. Realisht nuk kam pasur të problemet edhe për para në jetë, por kjo ka qenë realisht një sfidë për mua, hyrja këtu, edhe në base për më shumë se një muaj e kusur, kam qenë e sikletosur edhe jam ndjerë kish edhe për këtë faktin që mendoj që njerëzit në momentet caktuara jam ndjerë në siklet për të më folur që për të thënë mendimin e vetë.
Por unë dua ta them, sepse jam shumë e lumtur, kjo gjë më ka bërë tmerrsisht shumë mirë, dhe sot që po flasim, unë kam 4 ditë që nuk pi më ilaçet. Dhe... Për kundrazi, kjo eksperienca këtu realisht më ka bërë shumë mirë, sepse përveç se tani e di që është një lojë, jam edhe më e qetë me veten, për thënat që mendoj, nuk prekem më nga gjërat që mund të më thonë tjerët. Nuk kam pse qajnë në çdo moment, përveç faktit ku ka dashurinë mes edhe situata si këto që janë shumë vështira realisht, po që kaq, nuk dua realisht që asnjëri të ndikohet nga loja dhe nëse Monik të falenderoj shumë sinqerisht për të gjitha gjërat. Si ka që vetëm po, ti më tutje, dua ta prandaj po e thoja kështu publikisht sepse dua ta dini që nuk kam asgjë që ju pengon që të bëni lojën tuaj. Deri në fund, se këtë po, shiko, nga thëna në të bërë, duken të vënë për para përgjësia, se ti thua nuk ka asgjë, ama nga ana tjetër, kur nis një debat edhe dikush nuk ndjehet mirë, asnjëri nuk do të jetë në atë pozicion, në që të ndjehet fajtor, si rasti Sarës, apo si rasti Balines, apo jo Balin, të të pyes edhe ty si ndjesh. Jo, realisht, unë ndjeva shumë keq. Ndjeva shumë keq, se është një gjë që okay, sigurisht që nuk e kisha për qëllim edhe nuk do doja të shkaktoja keq po dikujt, po nga ana tjetër nuk mendoj se sa është diçka për të sënuar Fifin. Ishte një debat për këtë punë jemi këtu, për të thënë mendimin ton, edhe realisht pavarësisht se ndjehem keq dhe është e paevitueshme, por nuk mendoj se diçka që unë thash ishte shkaku i asaj që i ndodhi Fifit. Besoj është gjendja e saj emocionale. Nga ana tjetër do doja që meqense i ndodhi kjo gjë Fifit, të mos kalojmë në krahasime edhe të përgjithësime. Secili ka një kondicion të caktuar, ka një mënyrë të vetën të përballurit me emocione, të përballurit me situata të vështira. Fakti që Semi më përpara është diskutuar për një problem të saj, ajo ka vendosur të hapi, nuk i bën rastet të njëjta, asnjë rast nuk është i njëjtë me tjetrin. Duke që Fifi dukshëm po i përballon gjërat më me vështirësi, ka momente ku ndjehet vërtet në vështirësi të mëdha dhe kjo gjë nuk është e mirë për të në radhë parë. Dhe nëse pastaj do kalonim tek loja, e themi në kaq shumë herë, rregullat janë barabarta për gjithë, edhe është e padrejtë që njerëzit të kufizohen në lojë. Por kjo sigurisht vjen në plan të dytë, në raport me rëndësinë që shëndeti ka në këtë rast për Fifin. Dhe Fifi, ja kam thënë më përpara, duhet mendoj për veten e saj në radhë parë, pastaj për lojën. Edhe nëse ndjehet keq, duhet ta thotë dhe duhet mendoj për atë. Atëherë unë e shikoj që ajo po rregullon ngrimin dhe do doja të lidhesha me të. Ju lutem mundsoni lidhjen me Fifin në dhomën e gjumit. Fifi. Fifi. Po vjen Fifi drejt dhomës së ndënjes. Shpresoj që të ndihet më mirë. Ja, po shkon në dhomën e ngrimit. Ju lutem mundsoni dëgjimin tek Fifi, tek dhoma e ngrimit. Fifi, më dëgjon? Nuk ka mikrofon në vetë. Nuk ka mikrofon, më thoni, lutem, jepini një mikrofon Fifit. E shikoj që ka marrë vendimin për ta lënë shtëpinë e Big Brother, ndoshta është më mirë kështu për të dhe për gjithë banorët. A ke baterin tjetër e ka mund? Atëherë ju lutem mundsoni dëgjimin tek Fifi dhe jepini një mikrofon që të flasë me të. Ilir. Ilir më dëgjon? Ju lutem mundsoni dëgjimin në shpinën e Big Brother. Ilir më dëgjon? Të lutem mund t'i dërgosh një mikrofon Fifi? Erdhi u bë. Okej. Fifi, si je? Je mirë? Jo? Jo, dhe faleminderit shumë Balina. Është e katërta herë që po bëj këtë gjë. Jam shumë e lumtur që je në jetën time dhe ke ndodhur në jetën time. Fifi. Jo, nuk dua të më flasësh fare. Fifi. Nuk dua të më flas. Jam Arbana dhe po flasim bashk. Dhe do të kërkoja të lutem, flasësh vetëm me mua dhe në dhomën e rrëfimit, të lutem. Jemi vetëm bashk të dyja. Eja. Sjellim për një llafë, për një koment. Në dhomën e rrëfimit jemi bashk. Edhe ti duhet t'jesh këtu.
Jo, nuk duhet jem këto, sepse unë për ju bëjt dëmë të gjithve. Sa për tha dhe Arbana? Ifi. E tha dhe Arbana, unë për ju bëjt dëmë të gjithve. Ma zesh më mitha për të gjithë banorët. Eja të do marrë fimi dhe flasim bashkë. Ifi. Fillimisht, qetësohu. Sepse nuk ka asgjë për të mërzitur, e di pse. Më le të tregoj diçka. A di kush janë mërzitë e vërtetë atë jetës? Kur më cenohet anë jam? Jo. Edhe ajo që kom punu me vjetë të tëra? Jo. Edhe më dhanë dikush mu? Jo, dhe gjon pak. A di kush janë të mërët e jetës? Kur hup njerës e të dashur? Një autobus me kalamaj që bie në Bulgari. Një artiste e re që humbet jetën nga kanceri. Fëmi që detyrohen të flenë pa bukë. Njerëz që nuk kanë një çatim mbi kokë. I kom pjetu gjysën e këtyre saneve. E di. Dhe po vjen keq. E di. Që gjysa atje jashtë se kanë kuptu që unë s'kom pas një jetë të litë edhe menojnë që mu unë vynë me marrë vëmendje pri një gjëje që është absurde. Unë me marrë vëmendje pri asoj gjëje. Më dëgjo pak. Unë dhe ti jemi të dyja, kemi një të përbashkët që jemi të dyja njerës publik. Që do me thënë, na njohin, na pëlqejnë dhe s'na pëlqejnë, na gjukojnë, edhe duke mos na njohur. Ka plot njerës. Nuk po të gjëjmë mirë. Ja do rregullohet. Ka plot njerës që mendojnë gjërat gabuara, për mua ose për ty. Ka plot njerës që na gjykojnë gabim. Ka plot njerës që nuk na i kuptojnë vuajtjen. Ka plot njerës që nuk na i kuptojnë dhimbjen. Nuk e dim se çfarë kalojmë. Unë dhe ti për te kameras, ti për te mikrofonit, unë për te kameras. Nuk e dim. Po ne të dyja e dim, ti e di, unë e di, njerëzit e tu e din, miqtë e tu e din, familjarët e tu e din se si je ti. Ama babi jam kur ardhë nuk më thatë tu. Fifi, po babi jo... Edhe unë nuk e di që shë më ka dalë për jashtë, edhe po më janë shumë ketë që nuk talë që ashtu që shumë e di që jam. Fifi. Baba jam kur ardhë para një muje, mu nuk më tha, Fifi, qika jam du shumë, o më tha, babë, unë nuk të kom rritë që shdo. Fifi. Është shumë e rëndë për mu, edhe e kom vujtë në kongë. E di që e ke vuajtur. Po gjithashtu babai yt ishte një njeri që nuk ka qenë dakord që ti të hysh në shtëpinë e Big Brother, dhe është një njeri që çdo ditë në mëngjes merë në telefon dhe pyet si është Fifi im. Shqetësohet për ty dhe do që ta di që ti e mirë. Motra jote ka qenë kundër pjesëmarrjes tënde në Big Brother dhe sa herë që dëgjon që ti do të lësh shtëpinë, telefonon dhe thot: "Mos e lini me dal se ne e mbështesim." Nëna jote është ajo që gjithashtu nuk ka dashur që ti të jesh në këtë format. Ti ke patur të gjithë kundër, po sot janë njerëzit që të mbështesin më shumë Fifi. Ti je izoluar, ti nuk i di gjërat. Ti dëgjon një koment dhe ti mendon që ai është opinioni publik. Ti ke një debat dhe mendon që gjithë njerëzit janë kundër teje. Fifi, ti ke njerëz që me siguri nuk të duan, po ke plot njerëz që të duan. Ti je shumë më e fortë se një njeri që humbet emocionet përpara një diskutimi. Ti je një nga njerëzit më të vërteta aty brenda, sepse çdo emocion ti e shpreh ashtu si e ndjen dhe kjo nuk është gjë e keqe. Tregoja Balinës këtë që të lutem. Balina ka mendimin e saj dhe është një në një milion. E rëndësishme është çfarë mendon ti për veten. Ai disa njerëz ka që gjithashtu mendojnë që Arditi bën gabim, Paloma bën gabim, Kleti bën gabim, unë bëj gabim se jam mendje madhe arrogante. E çfarë bëj unë? Kujton ti se do rri do merrem absolutisht me secilin të lë gjërat e mia, lojën time, karrierën time, qëllimin tim. Ti për çfarë i fut brenda? Lejo të të pyes mua. Për çfarë je fut brenda ti? Jo, për të bindur Balinën dhe çdo njerëz që mendon ndryshe nga ti që ti ke të drejtë? Jo, ajo më fut mrena, unë më paragjyku mua Balina.
Zemër ti e futur Big Brother të paraqykon jo Balina, po edhe 1 milion njerëz të tjerë, po ti ke forcën të përgjigjesh. Po nëse unë paraqykona për mënyrën që nuk e gjej fjalët e duhura për me fol. Pse Balina nuk i gjen fjalët e duhura për me ma thoni sa? Fifi. Balinën e kam këtu. Dhe të garantoj që ajo nuk ka kurfar menimi pozitiv për mua. Që edhe ajo është e katërta herë që ajo e bën e thot një kritikë për mua në këtë mënyrë, edhe nuk e kam ni në nuk ka absolutisht asgjë në mënyrë nuk ka asgjë me ty Fifi, gjykon lojën tënde, gjykon Fifin brenda shtëpisë Big Brother. Unë nuk jam të lut, hala. Okej, po mënyrën se lut un jam on. Mënyrën se si ti sillesh Fifi është gjithashtu e drejta e saj të gjitha gjykojë, ti nuk mund t'i haqësh të drejtën njerëzve që të thon atë që mendojnë për ty, se ke hyrë në një format ku do të gjykohesh. Në qoftë se mendojnë një gjë ndryshe, nuk është faji tyre dhe nuk është as faji jot, është mendimi ndryshe, jemi në një botë demokratike, mendojmë ndryshe. E rëndësishme është mos e cënojmë njëri tjetrin. Ajo më cënoi. Po pse të cënoj? Ajo më cënoi. Sepse të tha që ti ke nevojë për vëmendje, ke dashur vëmendje. Ajo jo nuk më tha ti ke dashur, tha ty të ka humbur vëmendja dhe ti po njihesh keq që të ka humbur vëmendja dhe po mundohesh me e bo, me hinë mes të një çifti dhe është gjë më shumë tut në botë. Dakor, po përgjigju Dali, përgjigju Balinës. Përgjigju, ti ke fortë ndarë. Edhe ju më keni thënë mua që çndrimi i Balinës dhe i Arbrit janë çndrimet e publikut. Jo, dhe kjo është shumë e zhurmshme. Jo, Fifi, çndrimi i Balinës dhe i Arbrit, është qëndrimi Balinës dhe Arbrit, janë qëndrimet e tyre personale. Publiku i jep qëndrimet e veta me SMS, me televotimin për të nxjerrë dikën nga shtëpia. Dhe nëse ti e dashur Fifi deri sot publiku nuk të ka nxjerrë nga shtëpia, besoj që e ka një arsye. Ti Fifi do zgjedhësh të bësh si të duash ti. Unë dua që e para. Unë ju betohem, ti të jesh mirë. Më falë që po të dhe gjithë të tjerë t'jeshme. E rëndësishme është që në këtë format të gjithë neve ta shijojmë këtë përvojë nga ti e para deri tek i fundit i publikut. S'po më lëni. Po pse Fifi? S'po më lëni me shiju. Pse? Ku ti unë ju betohem, në qa kom ma të shajnë në botë që nuk jam të lujt në asë një sekund, a koma unë s'kam lisë me lujt. Nuk kam lujt në asni moment me asni, edhe une e urej hipokrizin, e urej kur diçka bët ndryshe dhe thuet ndryshe, e urej, janë shumë sene mrena që më kanë pengu, edhe jam hi mrena dhe i kom thonë të kjo dhoma këtu që nuk e dhja dalin atje jashtë. Dhe kjo gjëa mu për më shqetson sepse unë nuk kam lujt në asni moment, dhe kur më thuet ti, ju nuk më thuet kjo, unë akuzohem, akuzohem që mu më ka unë për vëmendja dhe tashit që mua më ka unë për vëmendja, jo më e doshur Balin, mu s'më ka unë për vëmendja. Une veç thëmë, Fifi pëtën me të shtitë edhe une kam vëmendja. Dhe më falë që po e them në këto mënyrë, po mërë, nuk e di. Fifi, mua më vjen shumë kejse si unë djeve ti dhe nuk më beso jam në pozitë shumë të vështirë, që të, pa mërë se nuk ndjehem fajtore, që të jem bërë shkak që një njeri të ndjehet keq. Ndjehet shumë mirë që nuk ndjehesh fajtore. Jo, sepse nuk jam fajtore. Por, po të pyes, ti je gatshme, atyre unë po të pyes, ndjehesh ti më mirë që të bësh një loj në kushtet të pabarabarta me të tjerët? Urdhna? A ndjehesh ti mirë? Në asnjë moment unë nuk të një ty të akuzun, asnjë banor në mënyrën që nuk të akuzun ti mu. Si Fifi, a ndjehesh ti më mirë? Andi është i mirë që të bësh një loj në kushtet të pa barabarta me të tjerët. Balina, une po të arjet një përgjigje tjetër. Ti asë një konkurent, në qoftë se do djeshe më mirë kështu, në qoftë se do i bënte më mirë shëndetit tëndë, atërë unë mundem të ripakomentuar asë një sjelje tënden, gjatë gjithë kohës që ti je në shtëpi. Por ty kjo të bënd të ndjesh mirë? My God, varum, my God. A të bënd të ndjesh më mirë ty kjo? Nuk e kom një akoma një koment tonin, ka shi banorve të tjerë në mënyrën që është me jetë këthy mu. Nuk e kom një akoma që ke akuzu një banor në këtë shtëpi në mënyrën që është me ke akuzu mu. Dhe mua kjo gjë më shqetëson shumë. Dhe unë them automatikisht që ti ki diqka kundër meja. Ose ka dhonë, nuk ki diqa. Po ti ki diqka kundër meja, nëse ki këtë gjën, kam 12 vjetë që kam punu për këtë gjën, me më akuzut në të loj mënyre. Fifi, zemër, asë një nuk ka asë gjë kundër teje. Arbona, please.
Po sepse edhe ti e di këtë gjë. Po edhe ti e di më shumë se çdo njëri tjetër që askush nuk ka asgjë kundër teje. Ti je një nga artistet më të dashura të këtij vendi. Ti po, ama nuk jam njeriu më i mirë i këtij vendi. Po pse do të më qenë njeriu më i mirë i këtij vendi? Po çfarë arsye do të më qenë njeriu më i mirë i këtij vendi? Të gjithë njerëzit kanë të mira dhe të këqija të veta, drejtëritë të veta. Pse duhet më ju pëlqej të gjithëve? Fifi, s'kemi pse t'ju pëlqejmë të gjithëve. S'kemi pse, e rëndësishme është ti të ndihesh rahat me veten tënde. Kjo është e rëndësishme. Sot është Balina, nesër do jetë dikush tjetër që nuk do të të pëlqejë, mua vjen keq që ti vuan kaq shumë gjykimet. Por kjo, kjo hyr në një lojë. Nuk është gjykim, është akuzë. Po nuk është akuzë, Fifi. Është akuzë. Besom që nuk është akuzë. Po mirë, ta marrën ta hapi kushtetutën e Kosovës, sa ka të që është akuzë. Nuk është akuzë. Është akuzë. Është akuzë. Deja. A di si është puna? Ti mund të vazhdosh qëndrimin në shtëpinë e Big Brother, mund të vendosësh sonte të largohesh nga shtëpia e Big Brother. Kjo jo qëndrimi i jut ose largimi i jut mund të ndryshoj disa dinamika. Natyrisht do kishte ca njerëz që do mërziteshin, do kishte ca njerëz që do ndiheshin keq që ti do ta lije në këtë moment. Do kishte ca njerëz që do ishin ndoshta të çliruar, flas për brenda shtëpisë Big Brother që ti do ikje, nuk e di. Ama ajo që dua të të pyes dhe është shumë e rëndësishme, ka të bëj me atë që ti ndjen dhe mendon. Dhe atë që ti mendon që është më e mira për ty, sepse vetëm ti e di më mirë se kushdo tjetër çka është më e mira për ty. Ti je një vajzë pjekur, ti je një vajzë e rritur, ti je një vajzë që i ke dalë zot vetes tënde, ti je një njeri që ke mbajtur fifin dhe familjen, kështu që ti e di shumë mirë se çfarë është e duhura për ty. Kështu që pyetja ime është, a ndjen që mund ta vazhdosh qëndrimin në shtëpinë e Big Brother? Nuk e di. Okej, okay, mendoj pak edhe do vi prapë te ti. Po të lë vetëm me Fifin që të rish me mendimet e tua dhe do kthehem pas pak te ti. Mbyllim lidhjen me shtëpinë. Dhe shkojmë ju lutem tek pjesa tjetër e banorëve të shikoj se çfarë po bëjnë. Ju lutem më dërgoni tek pjesa tjetër. Idiot, kupton? Dhe asaj nuk i bën mirë, realisht, nëse ja do të mirë, nuk i bën mirë. Së mund pi ilaç, nuk mund pi vitamina. Duhet të ikit të vizitohet seriozisht. Të vizitohet seriozisht, dhe nuk e them të për nejgjë, po seriozisht. Se unë ka maks, ajo së shmaks, ajo së shmaks. Ajo nuk ajo të kupton, ajo të kupton. Ajo mos të ketë njeri në atë më vend. O zemra, nuk është për rehabilitim. Është Big Brother, come on, please. Jemi sërish së bashku. Po diskutojmë në studio. Ola me Fifi, nuk e di nëse e dëgjuat bisedën e Fifi. Jo, okay, ja, është në domën e Fifi, është qetë, thjesht po diskutojmë. Po diskutojmë në studio dhe besoj që në këtë pikë të lojës, të kësaj situate, do duhet të pyesim të gjitha palët se cili është vendimi më i mirë fillimisht për Fifin dhe shëndetin e saj dhe pastaj natyrisht edhe për mbarvajtjen e lojës të gjithëve sepse jeni absolutisht të gjithë të barabartë në këtë lojë dhe drejtë është që të trajtoheni në këtë mënyrë nga vëllai i madh, nga i gjithë produksioni dhe nga i gjithë publiku. Kështu që po ju lë edhe juve bashkë në një diskutim me njëri tjetrin për të ndarë mendime se cili është vendimi i duhur në këtë moment. Ne besoj që e kemi, nuk ka në Arban, besoj që e kemi, nuk ka në i shkenës, të më thonë, unë realisht e kam thonë Fifi dhe për para, që duhet vizitohet, dhe kjo gjëja nuk është aq e thjesht dhe aq pa vlerë. Dhe më thonë, në një situatë të tillë, unë jam vizituar, kam marrë mjekimin e duhur, etjera, etjera. Fifi nërkot pi vetëm vitamina, pi B6 dhe magnezium, e cila nuk është normale. Kjo gjëja duhet ndiqet seriosisht. Kuptohet, nuk është, është njësë si kur dhëmë stomaku dhe duhet kurohesh, është njëta gjë dhe është në më keq akoma. E kuptohet. Kështë që nuk mund të jetë në këtë gjëndi dhe ja kam thënë, po ja munduar të ja them shumë butë, sepse për ndryshë atë ndihet keq, edhe s'kam dashur ndonjëherë ta bëj të ndihet keq. Edhe realisht mua, personalisht, mua më ka ndikuar te gjëja ime që nga fillimi. Kjo ka qenë një nga arsyet që unë fillim fare. Po ndoshta edhe ajo se ti mendon që meqense ty të ka bërë mirë se në një farë mënyrë shtëpia e Big Brother ka qenë një lloj terapie. E di po, ndoshta ajo për këtë arsye nuk dëshiron që ta lëlojmë. Kto. Do të pyes faktin Donaldin. Unë mendoj se është vendimi personal i Fifit.
Qofse ajo. Mendon mendoj ashtu. Qofse ajo mendon se të përballoj, okay. Qofse jo. Sido që të jetë, unë mendoj se nga gjithë tentu ka një stepje në Ilir. Në lidhje me debatet me Fifin dhe nuk e di sa mirë do ndihet për të gjë. Ilir. Unë mendoj që dhe shpresoj, neve do na ketë afër qofse ajo do vendosi të rrinë në shtëpi. Siç jemi gjithë gjithmonë. Sigurisht kushzimi është nga ana e gjithëve se kuptojmë deri ku mund të jetë limiti një debati me Fifin, sepse mund të shkaktoj këto lloj rrethanash. Dhe pyetja që unë i bëj vetes është a do jemi gjithmonë neve në të aftë ngrat që me e shpëtu situatën siç ka ndodhur. Arbana për momentin Enxhi nuk ndihet mirë dhe është në banjë. Okej. Sara, ç'e mendon ti? Nuk e di Arbana, unë nuk kam asnjë lloj komenti për këtë lloj gjëje sepse ky është një vendim i Fifit. Dhe jam me atë që sa po tha Iliri, edhe nëse themi ne që po duam që Fifi të rikë brenda, edhe do ta mbështesim, nuk e di se sa taf do jemi ne që ta përballojmë dhe mund të ndodhi dhe 10 herë kjo skenë që sa po ndodhi tani, dhe nuk e di. Nëse kam një diskutim dhe në një moment saktuar ndihem keq ose jam agjituar dhe i ngre zërin ose i them një gjë që atë mund ta prekë, nëse e shoh të gjën, unë nuk e di çfarë mund t'i bëj vetes, kupton? Kjo është e gjitha. Po pra shpirt këtë po them, nuk e di se sa ne normale mund të jemi gati të marrim ikim për këtë gjë. Atë po them. Mund gjendemi fajtor pa faj. Kjo është gjitha. Domethënë siç ishte erdhë rasti tani, Balina po jep të mendimin e saj për situatën që ka ndodhur këtë. Jo, po fajtor pa faj, pra fajtor pa faj. Dhe Fifi në një moment bëhet shumë keq dhe ndodh ajo që ndodh. Mund të jetë dhe një moment tu në shtëpi, unë kam vënë edhe shumë herë tjera që mënyra se si Fifi mbase e ka në tipin e vet, i merr gjërat i kthen pak në personale, se nuk dua ta diskutoj këtë mbet tani, po e ka në tip dhe momentin që ti bën ti kthehesh Fifit, ajo agravon direkte. Ka ndodhur shumë situata, jo vetëm me mua, nuk është se ka ndodhur ndonjë situatë kush e di se çfarë, vetëm ajo te Banaku, po kam parë situata me banorët e tjerë. Domethënë, ne na kthehen keq, po ne duhet kemi kujdes. Tani është e pa drejtë, e pa barabartë thua. Po. Mendoj se mbi të gjitha këtu bëhet fjalë për shëndetin e një personi. Po. Edhe shumë personave të tjerë duhet shtoj dhirë, se ju afekton të gjithëve, shëndetin një personi në këtë rast po afekton qëndrimin dhe bashkëtesën e të gjithëve, realisht. Unë jam absolutisht me Fifin, e dua shumë, por dua shumë të gjithë ju dhe dua shumë që të jeni mirë të gjithë. Gjithsesi, do mbyllim lidhjen me shtëpin, vëllai ma do marrë një vendim, dhe këtë vendim do ta themi vetëm pas pak. Do bëjmë një tjetër ndërhyrje të shkurtër publicitare dhe do rikthehemi pastaj me një vendim që vëllai ma ka marrë në situatë. Jemi së bashku në transmetim të Drejt për Drejt në Big Brother, ku në këtë pikë kjo skaleta që kam në dorë ka 2 orë që ka përfunduar, mund ta mbash kjo. Fifi është në dhomën e rrëfimit, e kemi lënë që të reflektoj, të mendohet, për të na thënë përfundimisht se cili është vendimi i saj, nëse ndjen që mund të vazhdoj dhe dëshiron që të vazhdoj qëndrimin në shtëpinë e Big Brother deri në momentin që publiku do të vendosë nëse do të vendosë në njerë që të nxjerrë jashtë, apo nëse do të çon finale, apo nëse do të jetë fituese, pra si gjithmonë në Big Brother vendimet i merë publiku për eliminimet, apo nëse dëshiron dhe ndjetë që nuk e përballon dot dhe dëshiron që ta lërë lojën. Unë do shkoj aty për ta pyetur fillimisht Fifi. Në lutë mundsoni lidhjen. Nanush. Po. Si të kam? Mirë. A patë pak mundësi të tërqëndrosh me veten, të mendosh, të reflektosh? Qëfar ndjen, që mendon? Gjatë periudhës që na e ta vetë këto, merë në men Aniko. Aniko është një për jam. Është pika jam e dopt. Edhe menova sa shembul të dopt të japë nëse unë e lejë garën tani. Edhe pse mund t'ja për shembul t'keq edhe me qëndrimin ta mrena. Por që nështë ta është ma e fort nëse unë i thëmë
Tezja ka luftu për me mri ku është. Edhe mendoj që duna me luftu edhe me kanë shembull për një patë me edhe mesën tam. A dëshiron t'i tregosh anikut që Tezja është gati me debatu edhe kur nuk e pëlqejnë? Edhe kur nuk janë dakord me Tezën? Edhe kur akuzoj Tezën në njëherë pa të drejtë? Edhe kur ja shofin Tezës në shta gjërat jo ashtu si që janë realisht? Po. Sepse Tezja është e fortë. Jam e fortë. Po atë sa jam e fortë, jam edhe e dobët. Je e ndjeshme, nuk je e dobët. Në atë aspekt e thash, dhe nuk ta lej, ata bëjt ashtë i qikë shumë, Balina nuk të lej do të vetëm. Balina është shumë e lumë të mojë që s'po e lenë vetëm, e këto mërët Balina po i këti. Unë, Fifi, nuk di si do e kisha bo pa të, që jam shumë e lumë të që ti do vazhdojsh, se ti e di që unë i kam qep debatet me të, kështu që... Po, po, dhe me marë diazepan. Dhe gjëmë. Fifi, pavarësisht shakave, e rëndësishme është edhe si ndjehen banorët e tjerë, realisht, tani nuk e kam shumë seriozisht të them, dhe është realisht shumë e rëndësishme se si do t'i bësh ti ata të ndjehen. Unë dua që ata të jenë të barabartë me ty, nuk dua të të shohin ty si një njeri me cilin ata kanë frikë të flasin, të komunikojnë, sepse ti do të ndjehesh keq, nuk dua të të shohin si një njeri të cilit nuk mund t'i drejtohen lirisht, nuk mund të thonë çfarë nuk i pëlqen sepse do mërzitet Fifi apo sepse Fifi do ndihet keq. Jo, realisht. A ndjen që mund të jesh e barabartë me ta dhe ata të jenë barabartë me ty? Në realisht në asnjë moment okay. Nuk kam dashur me u ndje kjo gjëja. Okay. As nga ana shëndetësore, as nga ana e Fifit. Si Fif. Banorët e kam pas drejtën me dhanë mendimin si që ka dasht, unë jam akuzu dhe prej Sarës dje, jam akuzu dhe prej Ilirit para një kohë, jam akuzu prej shumë banorëve mrena, edhe besoj e kom përbalu debatin edhe diri në momentin që nuk kalon në ofendim edhe nuk kalon në akuzë edhe nuk kalon në përtej asajna që une e qujtë drejtë. E kuptoj. Edhe në moment që mu... Më cenohet ajo hapsira jam për me mujt me menu edhe one, edhe akuzona dina të lojt pike që one mës me mujt ma me menu. E kuptoj. Fifi, prindit e tu janë qetësuar, më shumë se 10 herë i kemi qetësuar duke i thënë që Fifi është mirë, po ata ka nevoj që ta dëgjojnë prej teje janë prindër, kryesa e tyre është brënda shtëpisë Big Brother dhe duan ta dinë se si je, kështu që të lutëm dërgoj një mesaj nga Dhoma e Rëfimit. Ti u të regoj mesaj? Të flasësh pak me babin, me mamin, me motrat që po të ndjekin. Mam, bab, e di që e keni pas problem pikrisht për këtë gjënë që unë me himre, no? Amo, unë nuk e kom kry me që ka që dhe unë e kom ndur me u kalzu se kënë e keni rritë edhe realisht du mjë bo krenare, sepse më keni rritë me ketë forcën e juvë, edhe unë jo mirë, erdhën doktorat të më panë edhe s'kisha kur gjë, mirë jo. Okej, kjo është e rëndësishme. Të të qoj, shkoj kjo mesaj, se këse jam prinder, dhe shqetsohen. Mami e kom tani me parajtë të dhe në domën e rëfimit. Mami jam edhe, kur nuk i kom të regu që kom diqka, aja e din që kom diqka. Më ka ndodhë gjithë kjo gjeja, kur kom pas kështot panic attack, mami më ka thirë në telefonën, më ka buhë, a je mirë? Edhe i kom thonë, po mirë jam, se s'kom dasht me shtetsu, edhe aja e ka një gjithë. Edhe nëse s'm kish pa sunë të mami e kish ditë. Do t'a kishtë ndjerë, do t'a kishtë ditë. Po, se mami e din edhe kjo... Në natë gjithmon e din, në natë e ndjerë. Kjo problemi që e kam unë, është një prej gjërave që mami jam, e ka frikë shumë. Edhe
nështë ta që kjo ka një pjarë syve, pëse s'ka dosht në dhe jam qërë me himra në. Okej, okay, Fife, rëndësishmë është ti e ndjenë që mund të vazhdosh ta përballosh lojën, deri kur publiku do jetë ai që të vendosë për ty, për qëndrimin tëndë, publiku që të ndjetë dhe të vlerëson, dhe publiku e di gjithmonë më mirë, da? Besoja ta që mjetin mirë se se, edhe lojën tem, se ja ka njëzë mu qurët loj kjo. Qëndrimin tënë në shpia. Qëndrimin tënë, jetesën tënë. Jetesën tënë datë, eksperiencën tënë. Jetesën, ma mirë. E dinë shumë mirë Fifen edhe, tashte, unë njëri pa gabime, si, unë nuk jam njëri perfekt, unë normalisht që bëj gabime dhe unë e pranoj të gjënë. Fif, s'ka njëri perfekt, dhe që të bëjmë gabime, e kur bëjmë gabime dhe na i vënë në duke, s'kemi pse qajmë, po themi, jemi njerëz me gabime, ose i rrugullojmë, ose nuk i rrugullojmë, ose na pranojnë kështu siç jemi, i marrin pak në letë, edhe kritikat edhe come on. Jemi artista, po sa kritikun ne, që dalim televizore, këndojmë, këndo kritikojmë. E po në shoj marë akuzat, në këtë lloj mënyre. Atëherë, do shkosh t'ja tregosh vendimin që ke marrë banorve, sepse ata nuk e dinë, se çfarë ti ke vendosur, kështu që të lutem të shkosh në dhomën e ndënjes. Po. Arbana të dua. Edhe unë ty. Pse e keni pa, unë nuk i ke piktuit, se unë ja u bëjt shefin. Me më nejtë pa mu. Takohet me të gjithë, me Beatrixën në këtë rast që po e shikojmë që po përqafojnë. Do ndryshojmë tërësisht tani rrjetën e ngjarjes në shpinën e Big Brother, sepse sonte do të kemi një konkurent të ri brenda shtëpisë, një banor i ri bëhet pjesë e shtëpisë së Big Brother sonte. Ata nuk e din dhe do të kenë mundësin që të ndjekin tani se cili do të tajis në përmjet klipit të ti prezentuesi. Lutem mundësoni lidhjen me shtëpinë. Yje, jam sërish me ju, besoj që kemi qarë emocionuar mjaftueshëm sonte. Lëmë më njanë emocionet negative për të përqëndruar tani tek një ndryshim që do të ndosë sonte në shpinë e Big Brother. Imaginoni pak se çfarë mund të jetë? Do vi një i ri. Banor i ri. Në shpinë e Big Brother do të vi një tjetër personazh i njohur sonte për t'ju bërë shoqëri si një banor i ri. Atëherë po ju them që është këngëtar. Kush është Klajdia? Do doje të ishte Klajdia, fis. Shumë. Nuk është Klajdi, por kam përshtypjen se është dikush që ti dhe ca të tjerë aty e njohin shumë mirë sepse kanë bashkëpunuar. Shikoj bashkë. E shohim, nuk e di. Unë jam Valon Sheho, jam këngëtar edhe gitarist. Edhe pse mas pari kam qenë gitarist, mas ne kom fillu me kënu. Unë nuk dua të të them, më fal, më fal. Jo se lotët s'du t'i mbaj. Mendoj që aty më ngon, jo që tjertë nuk e kanë këtë, po mendoj që e kam ma theksum në une vendosëshmeria edhe burnia. Nuk jam as i dashuruar, as i lidhur, jam beqar. Tani në dhomën ti me mbeta vetëm, më mungon kujtimi vjetër me ty. Që më ka pëlqy kështu nga ana e trupit, fizikët, është Benjada, që mendoj që e ka trupin ma seksi. Ti me mbeta vetëm, më mungon kujtimi vjetër me ty. Njerë që kanë më mungu ma shumë ti, është vllau edhe prindrit. Atëherë vllau i madh, unë kam dy kërkesa që dua nga ti. Një, të kem gitarën aty mrena, sepse mendoj që mungon një instrument që të bëjmë çdo natë një koncert vogël,
po ashtu dhe i thes boxit, që të gjuajmë gjithë nga thes boxit, që të nxjerrim emocionet negative. Si ju duket? Unë së ndashuron anta. Se e kam shok. Edhe unë e kam shok, vite. Ketë shokin e të mi prumrana, like hello. Zërë se s'pazgjë. Ta janë. Lushe, s'po me në një që përzanë në tamë. A e po këndoni ashtë të duke të këtë. Se do ndarje. A të shkoj ta marë? A do të mungoj unë një dit. Edhe po pyesni, akoma nuk jeni shkuar të prisim e kra hapur? Kuash? Ta qëtoj rëmkimin. Nëse mbajtë e ndot, unë vazhdoj e toj. Ti vazhdoj e koja. Këtë nga ndërru për pak e këndashtë. A kom shutën që të ka? Kjo ardhë që është duhet. A kom shutën e? A kom shutën e? A kom shutën e? A kom shutën e? Erë mirë? Erë kumë se na erë dhe. Ja, me lela. Në gërë me drupa. Erë mirë? Që? Oh my god, së më ndash, kërë më klash! Ta shë në me kru me gitarë, e me... Gjoku bari! Mija, pa në gjithë, që një? Qa ke bësh, në gjoke? Në shkjetë? Në shkjetë? Në shkjetë? Në shkjetë? Mija, pa në gjithë, një shkjetë? Në shpinë matë modën. Në shkjetë, se ke pëllut me në shmeti! Sko kele, bomi grupë tërë. Adirë, ka ardhë në shtupin e Big Brother si konkurent, valonë Sheu, që shpresoj të amirë pristi. Po, po, putemi të gjithë brënda, sepse do të nga duhet të vazhdojmë me spektaklin. Në këto qaste, do të deklarojmë zyrtarisht të mbyllur televotimin për të nominuar i nga publiku. Mbyllim lidhjen me shtëpinë, sepse duhet të diskutoj pak me studion këtu, me Balinën edhe me të eliminuarit, sigurojmë që nuk dëgjojmë atje, është mbyllur televotimi. Kë mendon se do nxjerr publiku në nominim? Se s'ka ndodhur kur. Ndoshta pa dashur paragjykohem, po s'kam pse. Ndoshta Fifin, pikërisht për arsye shëndetësore që ajo ka, dhe ndoshta po mendoj u krijua një situatë. Semin, ndoshta? Semin dhe Fifin, mendon. Juve, Kledi, kë mendon që do qëj publiku në nominim? Mendoj Monika dhe Semin. Monika dhe Semin. Paloma? Semin. Dy, edhe? Edhe mendoj pak Fifin, duke qënë se kam kuptuar që gjëndja saj nuk është e mirë për qëndruar në shpi dhe automatikisht duhet a kështë lënë vetë sot. Normalisht duhet a kështë lënë vetë lojën sot, mendon. Për të mirën e saj dhe të gjitha, për mirën e gjitha. Unë e di që unë e dua fort, por nuk është ajo lojë për Fifin. Semi, besoj, duke shenë që ka javë që është e lëkundur, dhe jam i disë Angelit, po ndoshta me situatën që ndodhi... A, është Angelit, okej, sorry. Ndoshta Fifi, sepse, shiko, duhet parë në këndvështrimin që realisht ja duan të mirën. Po. Sepse, ne e thamë dhe më për para, në qovë se dikush ja do të mirën, nuk do që ta shohoj ashtë të lënduar, dhe nga në shëndetësore jo ashtë mirë. Kështu që besoj që çdo njeri që është lënduar nuk do të donte ta shifte sërish në atë lloj gjendje, që i do të mirën gjithmonë. Okej. Mirë, do shohim dhe do zbulojmë së bashku vendimin e publikut për nominimet, ndërkohë që dua në emër të vëllait mat të bëj një sqarim për të gjithë publikun që po na ndjek për gjendjen e situatën e Fifit. Fifi, në këtë çaste, duke qenë në një transmetim live dhe natyrisht në presionin e një lidhje direkte, ju dash të vendos shumë shpejt në lidhje me lojën dhe ajo vendosi që është e gatshme dhe gjithashtu në gjendje që të vazhdoj lojën, por më njëherë pas spektaklit, Fifi, si pas protokolleve të vëllait të madh, do të ketë konsulta me mjek dhe psikolog të cilët do të japin vlerësimin e tyre nëse Fifi është gati fizikisht, emocionalisht,
të përballoj vazhdimin e lojës e nëse ata pastaj do të vendosin që më e mira për të është që të ndërpres këtë përvoj, do t'i komunikohet ky vendim FIFA-t. Këtë dua ta qartësoj për të gjithë. Nësa presim vendimin e publikut, do të zgjedhim gjithashtu edhe të preferuarin e shtëpisë, që lutem më mundsoni lidhjen me banorët. Yje, më dëgjoni? Atëherë teksa presim rezultatet e votimit për të nominuarit, se kush do të shkojë në televotim së bashku me Angel kësaj herë për të lënë shtëpinë të premten. Një pyetje shpejt e shpejt për të gjithë, përveç Meridianit, Valonit dhe Antonelës. Pyetja është: cili është i preferuari i shtëpisë Big Brother për ju? Angel. Mund të më lësh për në fund Arbanën? I preferuari i shtëpisë Big Brother për ty? E preferuara i preferuari. Njeriu më i dashur, njeriu që pëlqen ty, një emër. Benjada. Benjada? Angel. Oh, jeni lidhur shumë gotë, a? Po, shumë Arbanën, të bëshim të gotë, për e kam shumë zanë. Kjo është... dashuria, familja ime, gjithçka këtu brenda. Oh, vërtet. Do çaj mund tani. Realisht, do të thonë gjëja më pozitive sa hapsyt është Benjada dhe në darkë është Benjada. Benjada është për gjithë. Si. Benjada është realisht shumë pozitive. Pozitiviteti i saj është parë nga të gjithë ne dhe është me të vërtet një fat që e kemi brenda shtëpisë Big Brother, siç është fat që ju kemi secilin sepse jeni me të vërtet shumë të veçantë, special secili në mënyrën e tij, po Benjada që ka edhe komforti me shifën. Ajo është pjesa më e bukur që ka. Ajo është pjesa më e bukur që ka. Unë e shkreta unë. Tuj. Okej, i mora mendimet e gocave, ju lutem më ndihmoni kamera. Atëherë, Arbër. A foli për dyta veç për vete? Një. Pijemi. Pijemi. Ju jeni bashkë, more, mos më ngatroni, se kam pas natë të gjatë të thjosh me sonte. Më më uaj që të të bëni shaka tila. Si bjen keq. Pas më të poptoj me që përgjigje, për jo, s'po lëni. Par, more. Për mu, Semi. Semi, okej. Për ty, Sar? Pijemi. Pijemi. Atër, nuk po ta marrë mendimin se jeni një konkurrentë, kështu që Sabian? Iliri. Iliri, për ty Ilir? Kam dy, po do them gjithmonë Sabi. Sabin, për ty Mon? Unë do them Ariolën, sepse është një grua me të vërtet shumë e fortë, edhe që ditë mbaj shumë bukur ekuilibrat, edhe tjetës vetë, po edhe këtu në basketesin që ne e bëjmë të përbashkët, të Ariola të dua. Sa bukur, kur thoni edhe vlerësimet bukra për njëri tjetërin. Okej, Antonella jo, pas Antonelles kush është? Beatrixa. Beatrixa. Edhe për mua gjithashtu Ariola. Ariola edhe për ty, okej. Don, don? Semi. Semi, për ty Sem? Ky shoku im këtu më i ngushtë. Donaldi, okej, dhe kam mbetur pastaj Ariola, për ty? Zjedh Ilirin. Iliri. Dhe Fifi? Ariola. Ariola. Pra, Ariola ka tre vota dhe në këtë, tre, mos ga boj, se është pak bonë. Ndoshta katër, më duk? Ariola ka më shumë. Ariola ka më shumë. Ariola është e preferuara e shtëpisë Big Brother për momentin brenda shtëpisë. Urime, Ariol. Do kesh një rol që do të tjepet nga vëllai madh. Të nuk e doja. Po nuk është rol që do të bërë në vështirësi. Okej, është rol i bukur. Do të tjepet në vazhdim. Ndërkohë që tani ka ardhur zarfi me emrat e dy të nominuarve që do t'i bashkohen Angelit në televotim për të lënë shtëpinë të premte. Publiku ka vendosur dhe ka nominuar bashk me Angel në televotim do të shkojnë Andrix.
Semi. Dhe... Ska se që më atë jam. Fifi. Semi, Fifi dhe Angel shkojnë në televotim dhe njëra prej tyre lë shtëpinë të premte. Në këtë çast deklaroj zyrtarisht të hapur televotimin. Mbyllim lidhjen me shtëpinë dhe komentojmë pak të vendim me Arditin, Kledin dhe Palomën. Shiko, ka një gjë shumë interesante në lojën e Big Brother. Dinamikat ndryshojnë realisht çdo 3 ditë. Kështu që kemi parë një fifth të preferuar publikut, po siç e komentuan para se të mbylloi televotimi, që mund ta shihni sonte edhe të nominuar për shkak unë mendoj, nuk e pretendoj kurse si që publiku ka dashur ta nxjerrë jashtë Fifin sepse nuk do ta shohë brenda. Unë mendoj që edhe ato që kanë votuar duke menduar shëndetin e Fifit dhe vazhdoi ta theksoj këtë pjesë dhe jam shumë i sigurt se kjo është arsyeja. Sa i përket Semit, ka javë që është e papreferuar, ka qenë në nominim dhe me mua disa herë, kështu që mendoj që kjo është një ndër arsyet, por që nuk e di se kush mund t'i shpëtojë realisht këtij televotimi. Këtij televotimi. Angel, Semi, Fifi, kush do dal? Bëjmë një parashikim kështu. A priori. Do vinte kesh nëse do ishte Fifi, por edhe mund të jetë Fifi. Mbase për të mirën e Fifit do ishte shumë mirë. Vazhdoj të theksoj arsyet që thash. Unë mendoj se okay. Ndërsa unë mendoj që nuk do dali Fifi, sepse gjithsesi ka një publik që e duan shumë, e justifikojnë, edhe pse është më e mirë për të dalë, dhe mendoj që nuk do dali Fifi. Mendoj që do dali Semi. Po arsye po themi, thjesht e duan, por nëse do ishte për lojën, mendoj që Semi do dalte. Në rastin konkret, edhe pse sot pam një Fif që nuk është mirë nga ana shëndetësore, nuk e mendoj që publiku do kërkojë të dali, sepse duan ta shikojnë Fifin aty, Fifi ka dinamik. Do t'i mungoj asaj shtëpie me të mirat dhe me të këqijat e saj, por gjithsesi unë mendoj që nëse Fifi do dali, gjithë fansat e duan të mirën e Fifit. Nëse del. Sigurisht ne kemi thënë këtë gjë, por duan ta shikojnë, duan të duan. Mendon se një publik që e do Fifin ka shumë, dhe realisht e do. Mendon se do ta linte të vuante aty brenda siç po. Fifi sot duhet ta kishte marr vetë vendimin për të dalë. Dakor, po Fifi nuk është akoma në gjendje për të marrë vendime vetë. Mendoj se i takon mjekëve përkatës për ta marrë vendimin. Por gjithsesi, ti mendon se publiku që e do realisht Fifin. Ti që e do Fifin. Do doje realisht ta shihje duke qenë atë lloj? Absolutisht, unë e thash në fillim, por duan ta shikojnë prapë në shtëpi Fifin. Ta shikosh prapë duke vuajtur. Jo, unë duan publiku ta shikojë. Mendoj se publiku e do Fifin. Mendoj se publiku e do Fifin, dhe ne e duam Fifin, më kupton? Dhe banorët janë të shqetësuar për gjendjen e Fifit. Në gjykimin tim, ne kemi përjetuar jo. Kjo është hera e dytë që ka ndodhur kjo situatë Fifit, por në gjykimin tim, mendoj se do të japim përgjigjen Balinës se është situatë vështirë sonte. Nuk është e thjeshtë, ëh? Sa do e pyesja në fakt Arbana, a është mirë Balina, se pyetëm të gjithë, po Balina nuk e pyetëm. A është mirë se Arbana është mirë. Se shpërdoj nga jarë për sot, ha? Balin, duhet të dalë. Për para... Kush meriton të dalë, kërë do në zirë publiko? Atërë, unë... Mos kishte ndodhur kjo situata sot me Fifin, unë mendoj se do kishte qenë Semi, situata do kishte qenë më e pastër, le të themi. Tani, besoj se edhe Fifi mund të jetë rrezikuar shumë për dalë, pikërisht për arsyet që përmendi Arditi. Asnjëri nuk do t'i bëj keq Semit, dhe besoj se edhe asaj nuk i bën mirë të shfaq vazhdimisht këtë anë të saj. Dua të shkoj në shtëpi se po shikoj Angel shumë të prekur dhe dua të flas pak me të, lutem mundsoni lidhja. Jo, nëse të dëgjon atë. Ju e më dëgjoni Angel, lutem, e janë dhomë në rrëfimit zemër. Po, Arbana. Angel. Po. Të shikoj të prekur, çfarë ka? Ti besoj e di shumë mirë, më shumë se kushdo tjetër, që para se ty kam pas vetëm një problem, vetëm një shqetësim nëse të kujtohet. Po. Që ka qenë pjesa mamit. Dhe këtë ditë kam qenë shqetësuar, mos ajo ka parë diçka. Një ditë që s'kam qenë mirë.
që kam qenë pak pa qef, edhe e kam bajt mendjen aty dhe jam munduar që ditët në vijim ose momentet në vijim të mos shikoj asgjë shqetësuese sepse nuk dua në asnjë moment ta shqetësoj, sepse jam shumë mirë, nuk kam asgjë. Por ndoshta kjo gjëja që unë dua gjithkohës të jem shumë okay, shumë e fortë, të mos shqetësoj as kënd në shtëpi, që të shikojnë që unë po e përballoj shumë mirë, ka bërë të tjerët që të mos ulmojnë sepse mendojnë që ajë të ulmojmë këtë gocën që po bën të fortën dhe të pathyshmen. Fakti që unë kur kam një problem ose jam smur nuk shkoj të ankohem, nuk do të thotë që jam prej hekuri. Edhe fjalët që më tha Monika, nuk ishim në transmetim, që më tha kam lënë Zotin, realisht më prekën, sepse kam një person jashtë që preket shumë, dhe e di që preket sa herë që më shef keqë ose më thuhet një fjalë keqe, dhe ajo është nën. Dhe unë realisht i kërkoj shumë faljen që se e kam mërzitur, dhe ajo që i kërkoj më shumë faljen që e kam përmëndur shumë pak, po e përmënd sepse e di që sa herë që mund ta përmënd, ajo qanë, dhe e di shumë një që dhe sot e kam mërzitur shumë dhe është duke qartë tani. Ej, ju futeni brenda atij realitetit vogël edhe harroni një gjë, ha? Njerëzit tuaj më të dashur bëhen fansat tuaj më të mëdhenj. E di dhe ajo ishte personi që më tha të lutem futu bëhe për mua. Dhe unë nëse s'do kisha marrë aprovimin e saj që ajo është e fortë dhe do e përballoj, s'do e kisha bërë kurrë. Ti parazysh një gjë tjetër që ti je një gocë e pavarur, ti je një gocë moderne, ti je një gocë e fortë, një nga ato gocat që nuk është se rri gjithkohës me mamin të shtëpia, po tani që je brenda shtëpisë Big Brother, ti nuk e di që je duke ndonjë me mamin më shumë se çdo herë tjetër. E di. Ajo flenë e ti zgjohet me ty. E di. Je shumë e lumtur që të shikon non-stop. Dhe i kërkoj shumë falje që e lëpa gjumë dhe i vonë, se të të e fundi të shkërë. Se nëse në këtë botën jashtë, ti, unë, gjithë ne nga pak, nuk ja havim në jerë telefonin mamet edhe si avarin shumë mamet, ta shi e ka mundësin të trimet ty gjithë kohës, kështu që mos e di, më ndo. Po më mungon vetëm një gjë shumë, që sa e që më dalë në televizor, ose në intervist, ose në emision, automatikisht direkt e më vjen mesaj nga mame. E di. Ku më thotë se si kam dalë dhe sa krenare është për mua dhe realisht këtu më mungon çdo ditë mesazhi asaj. Okej, okay. E bëjmë kështu. Nuk e di nëse Big Brother do dërgoj ndonjëherë një mesazh nga mami, po dim që ti e ke mundësin të dërgosh sa mesazhe të duash mamit, kështu që jepi asaj një mesazh tani me që të jemi vetë. Ma, pikë së pari, më falë që të bëra për qarë tani dhe e duke qarë. Uroj shumë që babi t'jetë aty afër dhe t'ketë qetësuar, çdo gjë është okej, okay. Ti e di shumë mirë se sa e fort jam unë, ti e di shumë mirë që unë e kam momentale dhe më kalon, ashtu sikur se e di shumë mirë që jam edhe pak nevrike dhe prekem, ti e di shumë mirë se sa dua t'jem e drejt dhe mos sënoj asë njëri, mos ofendoj asë njëri, dhe nëse ndu një moment mund t'kem dalë pak nga vetja, ti prapë e di këtë gjë se më ke pranuar kështu si që jam, dhe mendoj pa fund për ty, po thjesht nuk dua të të përmend, se mos bëhet pastaj babi xheloz. Okej, Engji, ba të shijoj ditë të zemër, të pritë fort. Edhe o, faleminderit shumë, Arbana, shumë faleminderit. Faleminderit ty zemër. Mbyllim lidhjen me shtëpinë, besojnë se jo, kemi prap publicitet dhe kemi prap akoma në këtë Big Brother që nuk mbaron sonte. Dhe të tjera emocione, nga një gjënë emocionale në tjetër, të një është momenti për të përjetuar një moment të bukur artistik, brënda është të kisi Big Brother, për nërë kam patur në nësirë. Oh, falem dhejtë shumë. Falem dhejtë publikët. Po thuja që jemi gati për të përjetuar emocionet të bukur artistike, sepse do të shojmë të interpretuar një nga skenat e palatit 176, që sa herë që e shojmë, e rishojmë, të luhet, interpretohet, ka gjithmonë emocionet të bukura, përjetojmë gjithmonë shumë dashurima të shfaqe, fantastike. Një rëtë mundëson i lidhje me shtëpin. Kërës i të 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 kër
Hej, Vjen! Jemi gati për pallatin 176. Po! Ka shkuar grupi andi? Po! Kan shkuar, kan shkuar. Po vishen, po më thonë që po vishen edhe po bëhen gati. Parvana, të... Po e mbajnë më në tekstë se... Parvana, mundi një kërkes vogël? Po! A ka mundësi klipet që i kena ushtu sot këtu ditër mi po, a egzistën mundësia? Ha, se? Po këtë Arbana për qef. Për qef mi po. Unë fakt kam për të treguar një tjetër klip që është goxha i lezetshëm, ndërsa ata bëhen gati e shohin bashkë. Shikojeni tani. Borica kishte për... Që në shpinë sotë? Gakë. Alë, bërë, që në volatë, dhe i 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 në volatë. Fatkesia ime do jetë që do të rëmbem shumë, sepse tani që ma kanë marrë vesh si pikë të dobët, e di që do më sulmë pa fundë. Dy tani, bëj pa kujdes. Ja, kaq. Mas dite ma erdhen të veshur si dy qyqare me të bardha, i kam hapur sytë, kam qënë komplet për gjumësht dhe nuk arrija do të një moment. Ajo, jene të dy, një më buda vasë ti. Se kjo që jeni veshur paktën. Normal. Normal. Normal që fëtirë. And it was walking, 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 and it was walking. Qaj keni bërë të shkretës, qaj keni bërë të shkretës. Sa momente janë Arbana, po s'ka dhe qita. Jo, di e di, po kemi farë, jo shohem gjithë kohës. Atirë, po shkoja ndinga dhoma dënimit, shofa janë gati apo jo për performancën. Ate shohem e lene. Ju lutë më mundëtoni lidhjen të dhoma dënimit, ja ku i shikoj. Gati grupi! A mund të shojmë dhe ne? Po, po, do të shikoni dhe ju, do t'ju alidhin tani, do të shikoni edhe ju. Hamo Donald, shoku Perikli. Do ju anisim në WhatsApp, digjo. Thjesht një sjarim për publiku, ne nuk është se jemi në gjendje tonë më të mirë tani, për që... A, këtë të shi. Jo, jo, po, ma shkas në gjithë situata, po ti fif. Po, ajti se, a te toja si pa qef ishte, te toja, në të palatin që në shtë amin, ta ma pa qef. Po që është tetra hon, e? Po ti moj. Tetra është një ta, po. Te palatin që në shtë amin, është një pjesë që tu e, te kemi teto një qik pa qef. E po ja, që është mama, ja, një qik pa qef. Gati. Mama, ka i leto për që ndrohem. Më falj, më falj, më falj, ja, unë po ullim këtu, jemi gjithë sy e vesh të gjithë nga juve filoni kur të doni. A ti e kene Terezio Byrazeri, fut një tralala në regull jeti. Po kjo tana që nuk ka atas me vaj, as me uthull sajt. Supa! Po ti provaj njerë. Pastaj e kam bërë të mirë, e kam bo me vez dhe me limane. Po që supë, më që supë. E kam për atë qorbën që deshëm ka tranos një unë Rita. O, prap në avazin e magazinës ti, o, burë.
Aman ose na vdiqe. Jo, për fejesën Aleksandrit. Ha, si vajti ajo punë? Mysibet vajti. Kur bën dashuri dhe i biritetës, Sandër ma fishja, mos gjesht njeri në këmpë pastaj. Shiko se dera, se këta është ora gjumi, së është ora gjumi, bam bam ja bëjnë. E së shtu thuaj. Ua, shoku Perikli, shoqali ri. Mirë dita. Mirë dita, ne. Mirë dita, ne. Hajde. Mirë dita. Mirë dita. Mirë dita. Mirë dita, mirë dita. Urdrone, urdrone. Po, djalin nuk e keni në shtëpi? Djali këtu ishte, s'ka pak që doli. Pastaj, janë në një moshë të re, ka dalë me ca shok. Me në një shoqë, tani atë moshë kanë, ata do dalin, ata tashi. Ashtu është, ashtu është. Ullën e shoku Perikli, ullën e shoqë Aliri. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit. Mise në urdhruat. Mise të gjë. Mise në urdhruat. Është një nderi madh për neve që po na vini për vizitë për shtëpinë e re, apo jo? Me thënë të drejtën, do ishte ma mirë si kur ne t'ishim artë parë, po me që lutë e Marjeta, një loja jo punë, një loja. Ashtu është, ashtu është. Ju lutëshim këmbët, falim derit. Shkurt mua beti. Do kalim direkt dhe tem drejtu? Djali juaj dashuron vajzën tonë. Ua! Ua, të këtë që më bërë! Më falë, më falë një, më falë një. Qupa jo me djali juaj, por i nuk kemi qupë, por i nuk kemi qupë. Jo më vani, jo më vani, jo. Meri, do të qupën e shokot Perikli. U të bëk, mama, të këtë të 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 Ne gjetëm një letër, aty poshtë derës. Po gjetët? Një letër, oj, një letër. Letër mërë i zi. Po, po, qëfa letër e keni fjallën ju se sikur? Po ja, në letër shkruaj që vajza juaj është lidhur me një djalë, jo të mirë, nga një familje shturur fare, dhe për më tepër me një baba dallaveraxhi që nga tronë gjithë dynjan. Ajo letër ishte skandalogë. Vanë një një mërë e vajdo të shtipë kukën, gjubët, gjubët! Po që vanë një mëj grua, po që vanë një mëj e dashu mëj! Po si ju prishë këta njërës shumë mëj, ama si ju prishë, në? Si ju prishë. Dishjo, për mendimi tim dohet do i kesh kultim, se ja për shumë mua drejtori më një shumë një. Të një. Apo jo? Apo. Unë vërtet nuk e kam shumë qef, punë po... Se keqa. Për sa një vete në unë? E një. Këshu për të ndirë shumë një vete në apo jo? Po letra thonë të që jati i vajnës, i djali. Jati i djali, tonë, jati i djali. Kishte një mitë zeza dhe jati e ti. Sjarohu të. Dëgjo, dëgjo këtu. Kishte gjë me firmë ose me shkrim aty Jovan Bregu? Mirë dita, ne. Ta e kërë shkrim të një të një katë të përnesh. Mirë dita. Gëzohem shumë. Rita, është kushurira i me parë? E, edhe të sjaro një gjë me bani, një gjë të vogël kisha. Unë qke, unë qke. Se të respektojnë dhe publikun, kur doa nuk e, mos të plasim bi publikun. Një minutë se do të atakoj pak. Si është tetoja, ma? Tetoja? Hë? Tetoja do vinte vetë këtu të sjaron të esa gjëra me ty. Kur e mori vesh që kishe kurdisur. Po kur e mori vesh që kishe kurdisur me të vërtet, zuri shtratin. More vesh, i bajti tensionin për fajnë të 22. Mirë, Rita, mirë që co, të ulemi dhe bisedojmë dhe të sjarojmë gjërat, mirë që co. Jore, mirë, mirë, të lutë, Mariana, ullu vetë ti, dakor? Se ti nuk e ti që ka kurdisur kë. Se që ka kurdisur kë? Ka thënë për mua që unë jam në përk me 7 gju. Edhe për mamanë time. Edhe për mamanë time që është frike dhe hagura. Se ka mundësi. Edhe nuk u më jaftua me kaqë.
Por tha që pas kam qenë e fejuar, edhe i fejuar i më pas ka lënë sepse ka pasur frikë se mos e haja. E po të ta punojnë kështu kushëri? Hajde më, hajde këtu, hajde këtu, hajde. Na pa një minutë, të na pa një minutë e nuk është një, të na pa një minutë. Dëgjoj këtu ti, dëgjoj këtu ti se do më hipi ajë damari mua dhe po më hipi ajë damari mua. E ti që më ke bërti mua? Ti më ke shkalluar dhe shkalmuar, po i vetë mi shkalluar e shkalmuar jeti. Të na pa një. Të to më të gjamë. Na pa një, po. Na pa një se kemi të tonë pak të faqet, të na pa një. Po si ti ndanja, moj, si ti ndanja? Si ti ndanja pa ju shar juve, si ti ndanja? Që u pjerë se mash malet u bashkë. Po, po kur mori vesh për të birë që bënd të dashuri qoshkave të Tiranës me atë aguridën e Perikliut, ha? Si të erdi? A po, të qenë të rekrucia me të rekorin? A, të lutem, qoshe, të lutem, të lutem. Ua, se të stilo pas kanë qenë të punë. Jo, skandaloze! Jo, me motra liri, se realisht neve këtë gjë nuk e dinim, ha? Së dhe morën vesh, dërsa tirita gjë këtu mirë. Këto janë shpifja, morën vesh? Shpifja? Ma, një koçka këtë tjarë, po këtë gjë se ka për kur. Në vego? Nuk e kam bërë, më nuk e kam bërë! Ma arë të tjali gjallë në shpif, po të nuk e kam bërë! Pasaj që akem qusi me ndërgjegje të ploti, thonë me ndërgjegje në pëllëm të dorës, atë poshtë derës shuja kam vënun. Ha, Marieta! Se e more vani dhe këta e pas ke bërdi? E bëra. E bëra. S'kisha bënu njën ato anonimet këshu. Dhe ta shta provoj njën. Ta shta provoj njën që prej të pari kisha. Por që atë dit më karën kokës, shoqja Liri dhe shoku Perikli. Ju jeni shoku Perikli, zoti drejtori Sandrit? Po, mi shoqe, neve jemi. Po, kjo s'është mirë, kjo s'është mirë. Po, ere pse s'më tregua se unë nuk do të thonja ato që thash. Të plast, unë balë të plast. Unë nuk di gjë për vete. Ti s'di gjë. Jo, nuk di gjë. Ti s'di gjë, po si s'di gjë, ti po një babëm lafët ja. O, moj motra diri, ju thash, ju thash që ju thënë qa. Ma se bëni zë dëna në bulej tukis. Në ka thënë, jo në ka thënë. Jo, unë për vete nuk mbaj për gjëjsi qëfar bëhet tu në shpinë tuaj. Po iki. O, kjo së shmiro, kjo shetë shmëndu, së shmiro. Po së shmiro, po së shmiro. Koke mi do flasim. Do flisni? Po sikur u quat herët me... Porini, jo, falim derit, po do ikim dhe do ta flasim me vajzën. Dijo, unë e di shumë ishit, këtë mua beti nuk e keme shumë qep. Sepse e di që me mua e ke. E di që me mua e ke, po dashurin e këtyre dy trinve mos e prise, i kemi si dy gongje i kemi. Më zuri roda bishtin, more. E di, mori lirë, e di. Nuk e fa, e di që me mua e ke. Po me ty e kam, ore, me ty e kam. Po... Më falë, Marieta. Krushime jo van bregun. Po lene, më qasë. Krushime ty. Po lene. Fantastik, urime të gjithëve.
Jam e sigur që do ta fitoni, jam e sigur që do ta fitoni buxhetin. Okej. Okay. Erës tjetër do marrë dhe di pjesë komedi, a do? Okej. Okay. Luaj si në plan. Si në plan, doni, okej, okay, okay, mirë. Po buxheti? Shkoj një lutem, buxhetin e keni 100%. Yes. Kjo punë, e binja! Kisha gishtu në asumë! Po, duke vedja si DiCaprio, po nuk ka lidhje me DiCaprio. Atëherë ja të janë gjithë banorët cilët ka luajtur me 176 në famshën e pallatit 176, suar nga Digital, pa që shikoni të gjitha prodhimet kinematografike dhe teatrale më të mira, shqiptare dhe jo vetëm. Atëherë, jemi në fund të kësaj mbrëmje të gjatë, kemi edhe një surprizë të fundit. Gati? Më premtoni, si fillim më premtoni një herë që do ta shijoni, do ta jetoni çdo minutë, çdo sekondë sikur të jeti fundit në shtëpinë Big Brother duke vazhduar të duroni spektaklin. Më mbani mirë balonin. Edhe, unë e di që jeni të gjithë mosha të ndryshme, po keni të gjithë një të përbashkët, keni një energji fantastike, të cilën duaj që vazhdoni të mbani, sepse energjin tuaj e përcillni edhe tek ne, tek i gjithë publiku që ju ndjek, që është afeksionuar me ju, që jeton me ju, që ju pëlqen, që pëlqen kur ju jeni real, të vërtet, kur ndjeni, kur dashuroni, kur debatoni, kur zijeni. Ky është një reality show, pa tjetër që është një show, por ajo që vlerësohet nga fillimi deri në fund, është njeriu real brenda jush, që që shijojeni. Kërë Albana, faleminderit. Faleminderit juve. Tani, surpriza ju pret tek dhoma e surprizave. Për të gjithë banorët, në mënyrë që ta mbyllim të mbrëmje sa më bukur, Komodita ka sjell për ju një darkë fantastike, ta shijoni dhe të kënaqeni. E jani shkojmë bashkë. E jani. Natën e mirë, natën e mirë. Kiski, kusur, katën, natën. Në kohë ju kujtoj televotimin, e hapur për tre vajzat që janë në kandidim. Për Semin, për Fifin dhe për Angel. Votohet nga Shqipëria dhe nga Kosova. Unë dua të falenderoj për këtë natë të gjatë Balinën, Arditin, Kledin, Palomën, gjithë publikun. Dhe që në takim sërish të premte në arqme në orën 21 në ekranin e Top Channel me Big Brother Big. Natën e mirë të gjithëve. A do hajmë unë t'ja jo të thash? Po, po. A në lejot mu e? Pa tjetë Fifi to. Fifi to. Një kini me hongër edhe mirë, bile. E më falen? Po je më nela, që të latëja e mira, joa. Mirë, shpirë për ti. Kom pa më pjasë e herë. Andi? Pa më dhejmë televizion, po, po kështu. Oke. Ishe kënë të e dilë? Apo? Po, e më konë para